Partia Demokratike përfaqësuar nga zoti Sali Berisha i ka të gjitha pagrat ligjore për të regjistruar në zgjedhje në mendimin tonë. Do duhet të shohim interesin publik, nuk duhet të shohim me meskinitet interesat vetjake ose tati grupimi që përfaqëson. Një grupimi shumë i ngushtë i cili mund të numërohet në kishat e një dore ose me anëtarët e një familje. Mund ta pranoj që në perceptimin tim zoti Sali Berisha është kryetari i Partisë Demokratike të drejtën për të kërkuar regjistrimin e Partisë Demokratike. E ka zoti Lulzim Basha. Dokumentacioni i kryetarit të Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, nuk është i plotë, do t'ju jap 48 orë kohë për t'i bërë plotësimet e kërkuara. Detyrimi i dikujt të themi për të kryer shërbimin ushtarak nuk mund të delegohet. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Lulzim Basha vijon të jetë kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Edhe pse ka njoftuar publikisht dorëheqjen. Ka marrë edhe pushimet gjata dhe nuk duket, me thënë drejtën, ta kërkosh me qeri, nuk e gjen. Dhe në vend të tij ka deleguar për të drejtuar partinë Enkelejt Ali Behaj. Por Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot komisioneri nuk e pranoi këtë delegim dhe i ka dhënë kohë 48 orë dhe i ka kërkuar Lulzim Bashës të paraqitet për të bëjë deklaratën solemne për të shkuar në zgjedhje. Në fakt, unë do të tregoj një, nuk do të jua fare kohë, një ngjarje fare të shkurtër, kjo që afërsisht më ka ndodhur dhe mua shumë vjetën parë. Ishte koha kur merrnim vizën për ambasada, atëherë unë bëja një gazetë, dhe në punë e sipër, nga që isha shumë i ngarkuar, në ambasada të kërkonin përveç dokumente, kërkonin dhe fotografi, që janë gjithnin vizës. Unë i them shoferit tim Mondit, urgent, nisu, bëj një fotografi time. Mondi u nis, bëri gati një 20 hapa, dhe befas u mendua dhe u këtyre tha, shef, më falta, po të duesh dhe ti, se fotografia nuk bëhet pa ty. E reguluan, pasaj e bëra unë fotografin. U regulua aty pra ty, po ndërkohë, Ali Behaj vazhdon të jetë në vënd të Bashës. Ende nuk po regulohet, të gjetë Bashat vi, sepse larë kjofta i nuk është është gjallë, është shëndoshe mirë, është shumë mirë dhe zoti i dhe hymër të gjatë. Për të biseduar, për gjithçka nuk kuptojmë. Për të gjitha ngjarjet në Partinë Demokratike, që ndoshta nuk ndodhin në asnjë kontinent tjetër, në planetin tonë, kam të ftuar në studio, Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Zoti Bardhi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Javën e kaluar unë kisha këtu zotin Flamur Noga dhe paraqita me të njëjtën, po se ngjarje që nuk ndodhin gjithkë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Ergjys Mërtiri. Bravo. Faleminderit, sociolog analist. Antona Bilekaj dhe Enri Tansiamini. Do të bëjmë përpjekje që dhe do ndihmojnë ndoshta që ne ta realizojmë vërtet emisionin tonë të mbrëmjes së sotme. Tani, zoti Bardhi, edhe njëherë unë ju falenderoj për herë të dytë që keni ardhur. Unë sinqerisht jam shumë i habitur dhe nuk kuptoj çfarë përgjithsisht ndodh në Partinë Demokratike. Ndaj unë dhe ndoshta dhe analistët, besoj dhe analistët, kanë disa pyetje shumë konkrete dhe unë do të lutem shumë që të marrë sqarime duke e veçuar nga pjesa propagandistike. Ta them sepse të gjithë politikanët që vinë në studio, sigurisht që politikanët kanë një etikë tjetër. Nga ne dhe janë edhe detyruar të bëjnë gjërat e tyre, apo jo. Por, unë do të lutesh aty që të merrja përgjigjet të vërteta të pyetjeve. Dhe sinqerisht, me një dashuri të madhe për Sali Berishën e kështu, unë nuk është se kam. Dhe në fund, nëse do më mbush vërtet mendjen, unë vi votoj për ju, por për pyetjet që unë kam, dhe të kolegëve, nëse unë marr një sqarim, kërkoj përgjigje.
i gatshëm për të tani, zoti Bardhi, Lulzim Basha ka dhënë dorëheqjen në 21 mars, në mos gaboj 2022. Po. Tam ndjekim njoftimin e tij publik për dorëheqjen. Partia Demokratike po përjeton një krizë të thellë. Për këtë arsye, dhe për të ndihmuar Partinë Demokratike dhe Demokratët të lënë me një andasit jo parimore, i vetëdijshëm, për peshën që mora mbi vete me atë që e kam quajtur vendimin tim më të vështirë politik, kam vendosur të hedh një hap pas duke u dorëhequr nga detyra e kryetarit të Partisë Demokratike. Edhe pse ka njoftuar dorëheqjen, Basha rezulton ende kryetar i Partisë Demokratike. Dhe është i vetmi person që mund ta çojë këtë parti në zgjedhje. Pra, na ka hyrë dhe për dorëheqje. Së pari, mund të... Si e shpjegoni ju këtë? Së pari, nuk ju ka gënjur askush, ju sa po e transmetuat për opinionin publik, deklarimin publik për para kryesisë partisë të Zotit Basha. Zotit Basha ka dhënë dorëheqjen në 21 mars 2022. Mënyra se si e shtroni ju pyetjen, fakt, krijon një perceptim sikur ju keni zbuluar këto dy ditë këtë realitet juridik që ndodhi në gjykatën e Tiranës. Unë e kam ndjekur emisionin tuaj Zoti Rakipi dhe ju e dinit që në gjykatën e Tiranës kryetar ligjërisht i Partisë Demokratike vijonte të rezultonte Zotit Basha. Besoj se nuk e keni parë këtë në momentin ku ne çuam dokumentacionin për regjistrim në KQZ, apo jo? Se ka 4 ditë që po tollovitet opinioni publik se kur është zbuluar në një gjë e madhe, ndërkohë që ka një vit që thonë dhe pohojnë eksaktësisht këtë gjë që thatë edhe ju. As një presi nuk të ishë. Po. Por, por të lutem. Jo të ta shpjegoj. Jo, jo, nuk të, jo, jo, po për shikuzin dhe për ne. A e dinit, a e keni pohuar ju në këtë studio me vjetra herë. Po, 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 ato, po. Shiko. Po pra, do dalë... Ilir Meta thotë që a i gënjen dhe për orë. Do dalë... Jo, një minut, një minut, nuk, një minut. Shiko, të Zoti Bardhi, a e ka dhe ndo rejtë? Më marrë si referenci Ilir Metën si... Jo, po, po, këshu, po jo, ato, një personaj, që thotë këshu. Që thotë ka domenin e të vërtetës, do me thënë jo, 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 jo. Kishim ik nga Shqipëria jo, para 20 vitesh. Jo, të lutem, të lutem. Shiko, Zoti Bardhi, a ka dhe ndo rejtë me shkrim? Ja, pra të ta shpjegoj. Ma shpjegoj. Zoti Basha ka dhe ndo rejtën për para kryesisë së Partisë Demokratike si një person publik që jep dorëheqjen përpara institucioneve të partisë. Nuk është herë e parë që një kryetar partie jep dorëheqjen. Ju kujtoj këtu në vitin 2013, edhe Zoti Berisha ka dhënë dorëheqjen nga Partia Demokratike. E ka bërë këtë me një deklaratë publike dhe është larguar nga drejtimi i partisë. Të njëjtën gjë ka bërë edhe Zoti Basha në 21 mars 2022. Institucionet e partisë, kryesia e partisë, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike, kanë përgjegjësinë që pasi dorëhiqet kryetari i partisë, të hapin procesin e ri, zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të ri. Për të dalë tek habia juaj, që pse figuron ende Zoti Basha në regjistrin e partive politike. Nuk ka procedurë ligjore që një dorëheqje dërgohet për regjistrim në gjykatë. Në gjykatë kërkohen ndryshime duke dërguar aktin e zgjedhjes së kryetarit të ri. Pse? Sepse një nga katër shtyllat që kërkon ligji i partive politike, që një parti të konsiderohet e lishme dhe të qëndrojë në këmbë, është edhe kryetari i partisë. Prandaj nuk mund të qëndrohet partia politike në regjistrin e partive politike pa një kryetar partie. Prandaj procedura që ndjek gjykata. Atëre, jo jemi okay, procedura që ndjek. Po të lutem të sqaroj njerëzit. Ja ta mbaroj. Ja pra duke sqaruar njerëzit janë. Procedura që ndjek gjykata është regjistron kryetarin e ri duke fshir kryetarin e vjetër. Kjo është aspekti ligjor. Në aspektin praktik, edhe sikur kryesia e partisë ti ishte drejtuar gjykatës Tiranës në një procedurë ekstra ligjore dhe ti thoshte kam këtë dorëheqje, lutem a regjistro pak,
nuk do kishte gjyqtar në gjykatën e Tiranës që të mund ta regjistronte për një arsye tërësisht teknike. Dosja e Partisë Demokratike ta mbaroi dhe një. Jo, jemi okay, po jo dosja në vazhdimi fjalëve jemi okay. Po se ka gjykata nuk e bën dot, jo, jo. Un po të bëj një pyetje tjetër, shumë thjesht, shumë thjesht. Larg qoftë, jo Basha, po qoftë edhe një parti tjetër politike iku nga kjo botë. Siç na siç ndodh rëndom. Nuk është më. Tani ju nuk shkoni në gjykatë të caktoni këtë tani. Çfarë ndodh? Erdhën zgjedhjet, çfarë ndodh? I vdekuri do paraqitet në gjykatë? Jo, pra. Çfarë? Ky është absurdi. Që ka... Që do ndodhe në këtë ras, po themë... Ja, pra do të ashpjegoj. Me partin tuaj. Me qëtësi. Këtë më shpjegoj. Po jo, po më vjen kejta një, duha përgjigjen e kësaj pyetje. E shumë, e shumë e thjesht. Po që, urdhro. Që unë të përgjigjem, urdhro. Ti do duhet të mbarosh pyetjen s'pare. Mbarova. Po pra. Lul Basha, Larg Qoftë. Jo Lul Basha, po, ajt një kryetar, edhe një kryetar tjetër. Prandaj partia ka... Prandaj partia ka zëvëndës të kryetarit, prandaj ka rregulla ligjore se çfarë ndodh në momentin ku kryetari nuk është në detyrë. Dhe Zoti Basha ka treguar një përgjegjshmëri të lartë në raport me funksionimin e Partisë Demokratike. Përpara se të jepte publikisht dorëheqjen, sigurisht që ka pas një moment reflektimi gjatë dhe nuk është një moment që Zoti Basha besoi unë e ka marrë aktin e dorëheqjes datën 21. Ka qenë një proces që e ka menduar, ndoshta një javë, dy javë apo tre javë përpara, pavarësisht se ku është konkretizuar. Dhe ka lënë të gjitha autorizimet e domosdoshme që me largimin e tij nga Partia Demokratike mos merrte me vete edhe funksionimin normal të Partisë Demokratike. Dakor? Por a ka një dokument zyrtar ku Basha ka firmosur dorëheqje, se ti mund ta kesh bërë atë dokument sot? Po ma gjeni ku... Shiko, unë mund të dalë të mbledh njerëz të familjes po? Dhe të bëj dokumenta sa duash për vitin e kaluar. Po. Vënë në unë protokolli unë, partinë e këti tani, vullën e këti, jo një vullë duhet, jo po të lutem. Të lutem. A ka një dokument ku Lulzim Basha ka dhënë dorëheqjen? Po si e realist? Bëka? Si e bëka këtë ku unë në këtë studio? E kemi ne këtë dokument? Kur unë në këtë studio, jo, po sepse ti po thua disa gjëra dhe i po hel në ajër që krijojnë konfuzion. Jo, jo, jo. Në këtë studio më ka pyetur. Ja, një sekond. A kemi një dokument? Në këtë studio do t'i përgjigjem edhe asaj pyetje, po do bëj edhe një sjarim për para. Por je tani në studio, le të çka kanë para. Shtesën, jo, po se ka një të vërtetë, ti nuk mund të thua. U zgjua tani, mori një dokument, i vuri një numër protokolli. Në këtë studio, përpara. Në këtë studio, po jo në Shqipëri, në Shqipëri mos mbaj përgjegjësi unë. Un mbaj përgjegjësi çan do Partinë Demokratike. Në këtë studio, zoti Rakipi më ka pyetur Antoni që çfarë do ndolli, a ka lënë autorizimet për katse zoti Basha dhe unë jam përgjigjur para një muaji, nuk e mbaj mend ku kam qenë për herë të fundit në këtë studio dhe kam thënë po zoti Basha ka lënë të gjitha autorizimet e nevojshme për funksionimin normal të Partisë Demokratike. Po sepse un po të them a ka një dokument. Po, si? Jemi referuar kësaj përgjigje. Po, tjetër, po, po, dhe, po, shumë e drejtë. Mënyra se si e shtruat ju, është po, ju po jepni autorizimi doli tani. Ju po jepni një përgjigje tjetër. Un po them, a ka lënë një dokument Lulzim Basha? Jo, ka dhënë. Ka firmosur dorëheqjen. Ka dhënë dorëheqjen në prezencë. A ka dhënë dorëheqje me shkrim? Lulzim Basha. A do më dëgjosh tani? Po pra. Po më dëgjoj pra, të lutem mos vërtit. Sa ish marr si referencë. Se un nuk bëj dot debat duke përgjigjur. Zoti Basha ka dhënë përgjigje, më fal, dorëheqjen për para kryesisë së Partisë Demokratike. Ka një akt të shkruar të kryesisë së Partisë Demokratike që pranon dorëheqjen e Zotit Basha, që një faktin që Zotit Basha ka dhënë dorëheqjen. Nuk është procedurë ligjore që kryetari i partisë paraqes diku dorëheqjen me shkrim. Wow. Se je, jo pra jo, po ma gjetë ti mua. Po ma gjetë ti mua. Jo më dorëheqje do të thotë. Unë jap përpara organit vendimarrës partisë, kryesisë partisë. Nëse më gjen, po të them edhe një herë. Atëre ti çfarë dokumenta ke bërë për këtë punë? Nëse më gjen dorëheqjen me shkrim të Zotit Berisha në vitin 2013, atëherë po, ka bërë gabim Zoti Basha, është treguar i pakujdesshëm që s'ka lënë një dokument me shkrim, por të bësh pohim publik, të bësh pohim përpara organit më të lartë vendimarrës të partisë mbi kryetarin, që është kryesia e partisë, dhe thuash unë jap dorëheqjen, dhe kryesia e partisë pasi është njohur me këtë deklarim publik përpara këtij organi, e ka njohur dorëheqjen e Zotit Basha, është akti kemi një autorizim i kryer. Basha ka lëshuar një autorizim. Po. Një vit më parë. Po. Tre ditë para se do rikej. Po, jo të një. Të mbledhemi këtu. Jo një.
ka lëshuar 3 ose 4 autorizime, për të gjitha komponentët e funksionimit normal të njerin duhet ta marrë analizë. Dakor, më merr analizë. Ti mund të ketë lëshuar 30, mbaj. Po ta them më çdo ditë. Një autorizim, është bërë për zgjedhjet e vitit 2023. Pra Basha ka lënë porositë për zgjedhjet që do të ndodhin një vit më pas. Jo, zoti. Po të lutem, ta mbaroj. Okej, ndjes. Ky dokument autorizimi pse nuk është protokolluar në parti? Sepse kjo më linte drejta mua të them që ky autorizim është bërë tani. Mbarove. Kur e ke protokolluar? Mbarove. Po zotri. Sipas statutit Partisë Demokratike, aktet e protokollueshme janë vendimet e kryesisë ose të Këshillit Kombëtar ose urdhrat dhe udhëzimet e kryetarit të partisë. Nuk jemi në asnjë rast të tillë. Dhe kjo është arsyeja pse autorizimi që është në fakt një deklarat nuk është i protokolluar. Sigurisht që është i regjistruar, sigurisht që ka datë dhe sigurisht që ka vulën e partisë. Por nuk është e protokolluar një gjë. Po. Zoti, çfarë ndodh? Bardhi, ju jeni një jurist i po, zoti. Po. Çfarë ndodh? Mund të falsifikohet në çdo kohë, mund të mos jetë i vërtetë, mund të jetë falso po, dhe mund të falsifikohet në çdo kohë. Po, asnjë dyshim s'kam unë për ty. Atëherë? Por fakti, jo. Po. Zotria, që pretendon që i ka bërë të gjitha këto gjëra, mund të mos i ketë bërë sepse ka qenë akuzuar nga kundërtarët e tij politik brenda partisë që bën gjëra të tilla. Dhe ti, cila gjëra të tilla ka kryer në falsifikim? Ku e ka kryer të falsifikim? Ky autorizim. Nëse dikush, nëse nuk është i protokolluar, nëse po vjen keq. Nëse një autorizim nuk protokollohet data dhe koha, e thua ti këtë. Te thot një bota. Jo, ndërsa ne... Një bota ndërsa ne, shkretuar, po, përvec demokracisë athiniote, ndërsa ne, që firmosej bota me kohë, që firmosej në shesh, e përvec demokracisë athiniote, po, e gjithë bota ka këtë standart. Ndërsa bota... Protokollon... Ndërsa bota brënda partisë demokratike ka një statut... Bota brënda partisë demokratike është tribu, po thotit. Se si funksionon, se jo, kjo, nuk është i nënshtrohet regullave që ka statuti i partisë demokratike, dhe po ta citoj. Nëse protokoll. Ju nuk keni një protokoll i dashur po, Bardhi, po, nëse nuk keni një po, protokoll po, të autorizimit Ulzim Bashës, po, mua më linte drejta, kundërshtarit po e po, pa tjetër, po unë që jam gazetar dhe s'kam lidhje fare me partit po, politike, po, më linte drejta them që kjo është manipuluar kur ju është dashur ju. Po pse? Po ne po ta manipulonim. Sepse nuk e ke të protokolluar. Ne manipulonim dhe diku i vënë numër protokolli. Ku është pengesa këtu? Ku do ta marrësh? Ku është pengesa? Po protokolli nuk është. Ku është pengesa? Po është një libër që hap çdo ditë ti protokollin. Ku është? Ti mund ta zyr protokollin, ta bësh zyr protokolli. Pra nëse ai i protokollit pranoka që të regjistroj një akt me datë para një viti, ndërkohë që bëhet tani, pse nuk i veka dhe numër? Jo protokolli, ju personalisht kur e keni marrë këtë autorizim? Unë jam. A ju bëri përshtypje? Jo vetëm me këtë autorizim, jam njohur me të katër autorizime të lëna nga kryetari i partisë. Unë jam i detyruar për shkak të publikut gjerë. Po? Jo, të pyes vetëm për këtë autorizim. A vetëm për ju këtë. Sepse doni, okay, ju doni vetëm të ngatronim, ju mund të keni patur këtë autorizim. Edhe furnizim me ujë autorizim, furnizim me ujë të Partisë Demokratike, jo, jo, por mua ky nuk më intereson. Jo, jo. Mua më intereson filloi autorizimi. Vetëm me këtë autorizim, po, vetëm me këtë autorizim, jam njohur në datën 18 mars 2022. 18 mars 2022. Po. A ju bëri përshtypje që ky autorizim ishte për të ardhmen, pra për ndarë ngjarje që ndodhin më 15 muaj më pas? Autorizimet janë vetëm për ngjarje 15 muaj më pas. Pra nuk janë për të shkuarën. Pra ti delegon kompetencat për të ardhmen, jo të shkuarën, se të shkuarën i ke kry vet kompetencat. Pra gjithmonë autorizimet kanë të bëjnë me të ardhmen, nuk kanë të bëjnë kurrë me të shkuarën. Që domethënë Lulzim Basha ikte nga kryetari i Partisë Demokratike dhe lëshonte autorizim, ç'a do ndodhte 15 muaj më pas? Dhe garantonte kryetar për 15 muaj. Jo, do kishte kryetar për 15 muaj. Dhe Partia Demokratike dhe garantonte funksionimin normal të partisë në ekstremitetet e vet. Mund të bëni pyetje lutem Bgazi? Në patjetër. Në ekstremitetet e vet. Mund dhe ky është aty për gjë. Do të thotë gjë. A mund të autorizosh një pushtet që nuk e ke? Patjetër. Funksion që nuk e ke? Ti në momentin autorizimi lëshohet në momentin që ti ke funksionin, ke autoritetin, ke kompetencën për të kryer një veprim. Supozojmë se në një moment caktuar autorizimi, e kuptova pyetjen. Mund të thotë jo, po ta them fjalë thjesht, ta kuptoj shikuesit. Okay. Pra unë për aq kohë sa jam kryetar partie mund të autorizoj këtë gjë. Po. Në momentin që nuk jam antar partie, çfarë autorizoj unë? Ja ta shpjegoj unë. Po, sepse sot ja ta shpjegoj. Nga data 18 deri në datën 22 e kuptoj. Ai sekretar partie ka autorizuar
kompetencat e veta. Në datën 22 ai ka pushuar së qeni kryetar partie. Çfarë kuptimi ka ky autorizimi? Ja ta shpjegoj me një pyetje retorike. Urdhrat që nxjerr një ministër pasi ikën nga detyra, bien urdhrat meqense nuk është më ministër. Ja, më fal, po kjo është elementare që the. Si? Kjo është elementare. Si, ha. Si? Bien urdhrat. Bien urdhrat. Pra jo, unë si minister firmos një urdhër dhe mas një ave iki. Urdhri humbet fuqinë ligjore me largimin tim. Tani përgjigjem unë, të përgjigjem unë. Sa ko ai urdhër apo ai autorizim, ja pa të ta shpjegoj se më bëre pyetje. Po tani më bëre një pyetje. Jo, nuk të bëra një pyetje, tu përgjigja me pyetje retorike. Ky ministri nuk ka më firmën, e jeta i pari. Pra ky ministri mund ta revokojë, mund ta shkujzoj, mund ta ndryshoj. Po më lëre se kon, a mund të bëj një pyetje? Nuk e ka bërë autorizimin. Shkoj ta fletë. Shkoj ta fletë. Ma ke bër pyetjen pra, ta mbaroj. Ta mbaroj. Ta kuptoj çfarë të thënë. Një sekondë. Ja edhe një shembull tërësisht. Po duhet ata tërësisht personal. Duhet ta kuptoj çfarë më them unë. Po tani jam më bëre pyetje. Më bëre një pyetje që më the, kur ikë ministri mbaron, të jap përgjigje. Po të jap përgjigje tash me pyetje retorike. Okej, do të përgjigjesh vetë, dakor. Para shtrimin tim. Okej. Kur kam qen ministër i drejtësisë, kam dhënë dorëheqje diku nga data 22 gusht. Dhe kam deleguar të gjitha kompetencat tek zëvendësministra që kisha në detyrë. I kisha paraqitur autoritetin ku duhet i paraqitësha dorëheqjen, ishte kryeministri, i kam dorëzuar dorëheqjen me shkrim dhe zëvendësministra ka ushtruar të gjitha kompetencat e ministrit, edhe pse unë kisha dhënë dorëheqjen dhe kisha ikur në punën time, madje edhe pse ligjërisht ministri i drejtësisë, sepse sipas ligjit dhe kushtetutës, derisa të betohet ministri i ri, ministri konsiderohet se është në detyrë. Pra edhe pse ligjërisht unë vazhdoja të isha ministër i drejtësisë, kisha autorizuar që kompetencat e ministrit të ushtroheshin nga zëvendës ministria. Dhe ajo ka ushtruar kompetencat e ministrit që lidhen me ekstradime, nxjerrje urdhrash, pra gjithçka që ishin kompetencë të ministrit. Edhe pse unë kisha paraqitur dorëheqjen me shkrim të protokolluar në zyrën e kryeministrit të Shqipërisë. Okay. Pra autorizimi. Pra ju funksiononi sipas rregullit të Ministrisë Financave. Jo, jo, unë. Si ministri i drejtësisë partia juaj, sapo the që ne kemi rregull. Sipas statutit, sipas statutit të Partisë Demokratike. Sipas ligjit. Sipas statutit të Partisë. Po lëre ligjit. Sipas ligjit. Po sipas statutit të Partisë Demokratike, pra se çfarë the? Patjetër. Çfarë na dhe leksion që në Partinë Demokratike ka rregulla ku nuk kontrollohen gjëra. Patjetër. Jo, nuk thash atë. Po kshu the ti? Jo, nuk thash. Tha zoti Rakipi që pa protokoll the ti dhe ti the që citova aktet që janë të detyrueshme për protokollim sipas statutit të Partisë. Zoti Rakipi tha, më duket absurde tha që një akt mos protokollohet. Dhe ti the që ne operojmë me rregullat e Partisë Demokratike. Tani mund të flasim rregullat e Partisë Demokratike? E lëm kur ke qenë ministri i drejtësisë. S'është tjetër strukturë, ka këshill ministrave, ministri është antar i këshillit ministrave, vendimet e këshillit ministrave, këshilli i ministrave vendos se kush zgjidhet, nuk zgjidhet, kush zgjidhet. Është e vërtetë. Ka një ligj se si funksionon. Është e vërtetë. Po mirë, dakord. Vendos kryeministri, propozon kryeministri, edhe një emiraton kuvendin. Kam një pyetje. Betohet president, ka një këshill i ministrave. Kam një pyetje. Edhe një herë. A mundet zoti Basha sot që ne po flasim, ta autorizojë një funksion që nuk e ka? Sot më data Sa ko autorizimi atyre kompetencave detyrave është dhënë në kohën kur zoti Basha ka qenë kryetar i Partisë Demokratike, sa ko një kryetar i ri pas zotit Basha nuk ka shfuqizuar atë autorizim, të autorizuarit kanë përgjegjësinë dhe të drejtën për të ushtruar gjitha kompetencat që janë deleguar me atë autorizim. Dakor, një pyetje shpejt, pse nuk e keni regjistruar zotin Ali Beaj në regjistrin e partisë? Se regjistrimi aty është një formalitet, pa autorizim. Në vend të pasaj tjetër, ja tash. Ai po merr vendime, përjashton deputet nga grupi, merr vendime, përfaqëson partinë, do të vete në zgjedhje. Pse nuk bëni një formalitet ta regjistroni në gjykatë? Sepse që të regjistrohet zoti Ali Beaj apo kushdo tjetër si kryetari i Partisë Demokratike, duhet të ketë një proces zgjedhor që sipas. Jo, s'është detyrueshëm për ta regjistruar. Mendoni. Ja thotë çoshti një letër. Jo, më kshu është. Po s'është kështu. Një letër dhe thua, kryetari i ri partisë. Nuk është kështu. Nuk është kështu, ëh. Sepse regjistrimi, po patjetër, çohet akti i zgjedhjes dhe gjyqtari merr statutin në fuqi të Partisë Demokratike, së bashku me dokumentin, se nuk duhet i tollovisim njerëzit, bashkë me dokumentin dhe thotë, forma se si është zgjedhur është në përputhje me statutin që është në fuqi dhe sipas statutit të Partisë Demokratike, kryetari i Partisë Demokratike zgjidhet me parimin një antar, një vot. Ky është kryetari i regjistrueshëm në gjykat i Partisë Demokratike. Do ta si tjetër. Zoti Ali Beaj, zoti Ali Beaj. Më gjoni sekond. Zoti Ali Beaj, unë si sekretari i përgjithshëm dhe gjithë struktura drejtuese e Partisë Demokratike pa asnjë dyshim që është e regjistruar në gjykat. Nëse ju sot si gazetar pyesni në gjykat dhe thoni kush është
sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, ti jeni të sigurt që gjykata ju përgjigjet, regjistrohen po gjithë organet e rrugës të partisë. Dakor, dakor, kuptoj. Do të përgjigjet, ju po thoni, sipas regjistrit të partive politike të dokumentacionit, ju po thoni që filani është sekretari përgjithshëm i partisë. Çfarë po thoni juve? Ju po thoni që zoti Ali Bej drejton partinë. Po, si nuk kryetare, kam shpjeguar këtu. Tu në këtë studio kam shpjeguar, si pas statutit, zoti Ali Bej është nuk kryetari partisë që drejton partinë demokratike në munges të kryetare. Tani kam i pyetur. Pra zoti Ali Bej drejton partinë, përjashton deputet. Cilën deputet ka përjashtuar? Qon kandidat, cilën deputet ka përjashtuar? Aja ka quar shkresën. Pa vendim grupi parlamentar, e ka quar kryetarës ku doni, zoti Ali Bej. Absolutisht mashtrim. Pra përjashton deputet. Është e pavërtetë kjo që thotë. Qon kandidat në KQZ, drejton partinë dhe nuk regjistron nga gjykata e Tiranës. Është pa vërtet kjo që ti sapo the. Okay. Zoti Ali Bej. Keni përshëndetur banin e mbledhjes së grupit? Patjetër. Të mbledhës grupi parlamentar? Patjetër. Mund ta bëni publik. Ka qenë publik. Mund ta bëni publik. E ke raportuar edhe ti, pavarësisht se kur e ke harruar. Jo, e keni bërë kryesie. Ka patur. Grupi parlamentar s'është mbledhur asnjëherë për këtë çështje. Qetçoos është mbledhur, qetçoos. Është mbledhur kryesia, ose pse do duhet qetçoni, realisht do duhet qetçoni. Është mbledhur se keni harruar janë publike, po ta googullosh ta gjeu tani. Googulloje. Nuk e prashton kryesia. Ja ta them. Nuk e prashton kryesia. Ja ta them. Prashton grupi parlamentar, se grupi parlamentar nuk funksionon si kryesi partie. Është i ndar grupi parlamentar nga partia. Nuk ka rëndsi. Ata mbarojnë. Nuk ka rëndsi me lëmtë. Po jo, po se ti më thuash në vërtetë do thuash ta lëm këto. Kjo e vërtetë. Jo, po njerëzit dhe pastaj do të lëmtë. Do nxirr proces verbal në mjedis. Tani thuaj një varti, ta bëj publike pa çop. Me firmat për verbali, mbledhen datën kaq, kanë votuar kaq pro, kaq kundër, në 11. Ose pa të vërtetë verbalin, këto janë llafe pasaj. Ju mund sajoni, mbledheni, bëni letra ku do doni pa protokoll me protokoll. A do të thosh 2 sekonda? Ke një proces verbal? Po pra do. Ke proces verbal mbledhjes pra. Dat. Do. Grupi parlamentar umbloft, morën pjesë kaq veta, votuan kaq pro, kaq kundër. E don ti këtë. Çfarë rregulla pra thotë? Pra, se për kryetarin thua ti duhet një antar një votë, kurse për deputetin thua ti ka rregulla të tjera. Pra, do më dëgjosh. Ti rregullat i përdor. Janë rregullat. Kudo si do. Do më dëgjosh cilat janë rregullat që kemi ndjekur nëse do të na tregove në kaluar, na tregove. Jo, më jo nuk na tregove, na tregove. Po shpejt kryesia, kryesia ka marrë vendim. Se janë vërtet akoma. Kryesia s'ka lidhje me grupin parlamentar, pra ky është një sekond, pra se s'kam thënë vetëm këtë, se ti smer çerek fjalin timet, kam thënë në 11 janar të 2022-shit është mbledhur kryesia e partisë në një mbledhje deri në 4 të mëngjesit. Çfarë si ka dhe në 7 mbas ditë? Jo, pra, po s'mund ta mohosh ti këtë. Vetëm në komunizëm bën mbledhje deri në 4 mëngjesit me gjëra fjala. Kto mbledhje deri në 4 mëngjesit bën komunizëm. Po përsa deri në 4 mëngjesit? Po them, në komunizëm bën mbledhje gjatë natës deri në 4 mëngjesit. Jo, ideja është ka pas një vendimarrje të pjekur ku ka patur diskutime, po s'kemi nisë vetë në 4 mëngjesit. Janë problemet partisë, grupi parlamentar. Në 15 dhjetor është mbledhur Këshilli Kombëtar i partisë. Grupi parlamentar po pyet. Po prit më zotri. Por u pyet për grupin. Po prit më grupin. Po prit një sekond më burr. Po prit më. Po pyet për grupin. Po për grupin do dalë te grupi. Këto janë retorika jote që ti më shmangësh pyetjes. Do vesh ke grupi ke roja, po të pyet. Grupi parlamentar ti më do them ça si përgjigje mund pyetjes. Do duhet marr lehet e ty tani se do përgjigje për grupin, të mos u lodh për këshillin. Po qetëso më burr. Në 5 po jo more fare që të grupi që të të kuptoj ty që të kesh mundësi të googullosh deputetët e mi, përfaqësuesit e mi, si keni për zonë, që të googullosh në Google. Për këtë jam interesuar, çfarë bën ju parti puna juaj? Ju si e keni përshtuar ata që mbashkon grupin parlamentar? Ai ka përshtuar me një firmë Ali Bej. Se s'kam mbledhur grupi. Unë jam shumë i qetë. Okej. Në 15 dhjetor 2022, falë, nuk ishte edhe 17 dhjetor. Atëherë unë nuk këto datat mlodhin. Thuaj çfarë ndodhte po. Ti fillon me data me gjëra. Do thot që ti ke data 24 dhjetor. Ti tani ke frikë nga përgjigjja ime sepse do dalësh se sapo gënjeve publikisht. Për çfarë gënjeve publikisht? Që s'ka pas mbledhje grupi. Mbledhjet ke votuar grupi. Ne kemi mësuar që nuk mbledh përgjigje. Mirë, për çfarë bani unë besoj zotë rikim publikisht do të them. Do të jap çfarë duash ti më do të gjesh përgjigjen time tani. Zotrim le të ti jap përgjigjen, ti bën një pyetje. Sa datë është mbledhur grupi parlamentar dhe kush ka qenë pjesëmarrës? Më lër ta mbaroj zotri. Më lër të mbaroj në 15 janar, po të them në 2022, është mbledhur Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike në përfundim të mbledhjes. Ska lidhje me grupin. Në përfundim të mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, është mbledhur grupi parlamentar si i partisë. Si e bëti oftimi për mbledhjen e grupit, kush ka marrë pjesë? Sa veta morën pjesë nga 52 deputetë? Të gjithë deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Se di pa sa veta kanë marrë pjesë të mbledhjes dhe kush ka votuar pro dhe kundra. Tani unë nuk kam ardhur të mbaj më sa antar ka patur të ajo mbledhja tani që ndodhi para. Po ti thua datën dhe orën 4 të mbledhjes, do të bëhet në grupin antar. Datën e mbaj më. Shiko sa interesante je. Datën e mbaj më. Orën kur është bërë mbledhja, thua edhe datën, po thua sa deputet kanë qenë pjesë në mbledhje? Sinqerisht?
Pra ti mban orën 4 të mëngjesit, po nuk mban mend sa deputetë janë mbledhur. Dhe sa kanë votuar pro? Po, ja do ta them sa kanë votuar pro, do ta them. Është qetësim, po. Është shumë shumë i duket pak. Jo, duket se një prall. Është shumë i tjetër gol është shumë pasion. Banalitet. Po për një logjikë, un po të sqaroj. Normale, un po të sqaroj. Në qoftë se më keni thirrur për të sqaruar, në qoftë se më keni thirrur për të ekzaltuar. Jo, e për të folur për të dëgjuar prallë. E për të folur, po them asnjë prallë. Un po të jashtë. Ne do përpiqemi. Un mbrollën mes të natës, i vetë që ka folur prallë. Deri tani në gënjeshtra e jetin deri tani. Jo, çka, mes mesin natës binte furtu për jashtë, u mlodhën në orën 4 të mëngjesit. Morëm një verifikim histori ilegale pastaj. Ta shpjegova që ka kjo është retorike e komunizmit, është imagjinat. Ta shpjegova që kanë e poemave të komunizmit ku mbledhësh partia. Të shpjegova. Keni një proces verbal të kanë ndollur nuk kanë asgjë. Grupi parlamentar nuk ka asgjë. Asnjë grup nuk është mbledhur. Grupi parlamentar nuk është mbledhur. Grupi parlamentar nuk mban proces verbal në mbledhje. Po s'mbaj, kupton, këta s'kan asgjë. Janë parti pa letra. Këto janë vetëm mbledhje ilegale. Po nuk mban proces verbal. Ku ke qenë zotrote në parti? Nuk kam qenë notari i grupit. Ky grupi ke qenë se ke qenë qytetari kryeministrit dhe shkoje shoqëroi ato ku mbledhte grupin. Mbani një proces verbal mbledhje të grupit. Ku grupi? Të grupit parlamentar në kohën ku drejtoheshin nga Sali Berisha. Qytetari kryeministi në mend. Po nuk është kryeminist regjistrohesh. Po çan dot kjo partia? Është në arkiv. Po çdo gjë. Te ky grup mbledhje të grupit mbajnë proces verbal. Po na kërkoni tani. Ma thuaj ti. Qishan hellë blo. Vetë grupi pa proces verbale. Proces verbale. Pa njoftim. Ka vendime. Pa vot. Ka vendim. Ka vendime që protokollohen dhe janë protokolluar. Po ju bëj po ju marr disa persona. Ka marr disa zotë Erbil Bashkë këtu. Vendimi i grupit. Nuk e mbaj mend se nuk e kanë marrë. Po zonja Banavokshi ka marr? Nuk e mbaj mend. Po zoti Ben Kliçi ka marr? Nuk e mbaj mend. Po zoti Berisha ka marr? Nuk e mbaj mend as të zotë Berisha s'ka qenë antar i grupit. Okej, nuk ka qenë. Po dakor. Ti marr disa emra në radhë, të vazhdoj. E sigurt të që ka qenë. Ti nuk mban mend asgjë. Ti mban mend në orën 4 të mëngjesit. Frymte erë dhe rrebesh për jashta, partia mblidhesh në një mbledhje të jashtëzakonshme. Mbarove, u naqe. Jo, po tregoj prallën tonë të mbarë. Sa deputetë mungonin, stash kjo është prallë fantastike. Do të treguar me patos. Ylli, Ylli, më keni kthy një vit e gjysmë mbrapa dhe më thoni mbaj mend juve se po na keni kthyer ju se po operoni me një ato në një nga 200 gjysmë mbrapa në një ngjitur juve në një në një nga 200 në një nga 200 mbledhjet e grupit parlamentar sa antar kishte konkretisht kjo mbledhje ku përjashtuar gjysmë në kolegëve ti s'mban mend ë mbledhje ku keni përjashtuar gjysmë në kolegëve s'mban mend ë ça po më kërkoni sa veta morën pjesë ne po e kërkojmë sepse befa grupit që kanë ndodhur para nesh pyetë befa befa antar ka pa pyetë antar ka partia kush është kryesia. Kush është kryetari i grupit parlamentar? Do t'i themi kam çka ke kam këto parti. Kam i kam. Çka ke pirë? A bile ka qetçov burr. Po qetçom se si me pazar tua do sarojm njerëz apo do të tasë tani. Po dy përtit nuk seron do. Ne themi a ka mungesë argumenti për tasësh. Ti tregon prallë dhe mendon se është argument. Jo, nuk tregoj asnjë prallë, s'kam treguar kur prallë. Prallë tregon ti që më thua sa antar ka marr pjesë te një mbledhje para një viti. Jo, jo, jo. Nga 200 mbledhje. Po ti ke dhënë autorizim para një viti, më ti po operon. Ti po operon me marsin e 2021. Premieri që ka u pozuar dhe s'është më. Është tjetër. Atëherë, e vetmja shkresë që ke ti është kjo copa letës së zotit Basha. Pse? Partia jote s'ka asnjë shkresë që atëherë. Nuk ke mbledhje grupit parlamentar për çështën e bashkë, nuk ke ato të protokolluar, s'ka zgjo, po s'ke shkresë. Nuk ke një shkresë. Si s'kemi mbledhje? S'ke bërë një mbledhje zyrtare. Po pra, s'ke bërë zgjedhje, s'ke bërë mbledhje, ke shil status, s'ka zgjo, pas zgjo. Jeni parti guac, katër veta. S'ke forum rinor, s'ke forum të gruas, nuk ke këshill kombëtar, s'ke këtu për ta. Nuk e bër asnjë mbledhje ke një vit e gjysmë. Keni bërë katër deklarata në publik, i fusi një takim, një mbledhje kaq. Ku është partia? Kemi lënë ty të flasësh. Statuti, ku është partia? Kemi lënë ty të flasësh. Po patjetër që flas. Un jam i shqetësuar për gjërat që ju jeni shqetësuar. Ne të kemi lënë ty. Zoti Bardhi. Dhe nëpërmjet te kemi lënë Zoti Berisha. Ne të kërkuam gjëra shumë të thjeshta. Gjërat e thjeshta. A keni protokoll dhe ju s'keni protokoll? Jo, sta. A bëni a mbani proces verbal mbledhje? Jo, nuk thash. Shumë të rëndësishme. Nuk thash. Dhe nuk mbani proces verbal. Nuk thash këtë. E deklarove këtë. Po kë thash? Që s'kemi protokoll. Jo, sta këtë. Ua. Po s'thash këto pra. Ktheje ç'a thash dhe do shikosh se sa po thënë të pavërtet. Po se kthej se është turp. Po të pavërtet, mos sa po thënë një të pavërtet, po. Unë thash. Ajo që unë thash është aktet e protokolluara. Aktet e protokollueshme në Partinë Demokratike janë vendimet e kryesisë. Dhe Doreqja kryetari nuk protokollon. Vendimet e Doreqja prap tani. Vendimet e. Po jo po them se që Doreqja e kryetarit nuk protokollon. Dhe ti më the gjithë më absurde të mundshme. Un thash Doreqja e kryetarit nuk protokollohet? Po. Po un sapo të provova që s'ka. A ke të protokolluar thash? Un sapo të provova që s'ka Doreqja me shkrim është dhënë Doreqja. Jo, në ore o zotri ti e protokollon Doreqja. Ti thua mua. Ja, ore, ai është sekretar pjesë, ti je sekretar pjesë. Po çfarë protokolloj më kasetën? Jo, mos fol. Jo një lloj kasetën, kasetën protokolloj. Këtë protokoll, kasetën. Cilën kasetë? Kasetën e pohimit publik të Zotit Basha. Bas kasetës ti thoshe, hajde këtu. Ti thosha un. Po.
Po ka dhënë përpara kryesisë më. Firmos. Ka një dokument. Ka një dokument. Partia që ka drejtuar vendin gjysmën e 30 sa vjet. O çfarë duke folur? Unë nuk bëj debate. Po pse më çfarë jeni? Jo nuk bëj debate kështu. Po si bën? Debate në kufin e absurdit unë nuk bëj dot. Si si të absurdit? Jo nuk bëj dot pra. Unë po të pyes zotëri. Edhe të deformosh fjalët e mia. Ti e ke protokolluar? Jo, e ke protokolluar. Zotëri, zotëri, e ke protokolluar dorëqen e Ruzim Bashës tim thua mua ai e dha në natyrë. Dhe ti s'ke mundësi për një vit e gjysmë të protokollosh të. A e ke them tjetrën autorizimin? Jo, thua. Mbarove. Po të lutem shumë. Ajo që unë thash. Dhe mua më lindë drejta them që këtë autorizim, zoti Gazmend Bardhi, ti e ke falsifikuar. Më çon për ndjekje penale. Unë? Po, patjetër. Unë kam drejt të bisedoj me njerëz. Jo, e ke detyrim, se ti sapo bëre. Unë detyrim unë. Ti sapo bëre. Jo, le ta hapin ata. Jo, jo. Gjyqtarët. Po gjyqtarët janë me ty. Ti sapo bëre. Gjyqtarët i ka ai lart. Ti sapo bëre. I ka Bimbashi. Gjyqtarët i ka Bimbashi. Ti sapo bëre. Gjyqtarët ta dhan ty. I urdhëroi Bimbashi ta dhan. Do sqarojmë. Problemi është. Do sqarojmë qytetarët. Komisioni s'po ta. Do e dëgjove çfarë tha sot komisioneri. S'ka rëndësi, ti mbarin pak me rradhë. Si lulzim bashkë. Se keni një vit e gjysmë. Keni një vit e gjysmë. Ti vetëm si surove. Keni një vit e gjysmë. Dhe se Basha nuk vjen. Që vetëm thoni të pavërtetë. Merë Bashën dhe nxirë. Thoni të pavërtetë. Merë Bashën, shko merë. Se ta kërkon komisioneri. Shko merë ti. Jo ti je sekretar. Shko merë ti. Unë s'kam nevojë me marr. Merë dhe çoj atje. Se Basha ka dhënë. Drejtoi partinë. Basha ka dhënë dorëheqje. Me të ndenjëna të forta dhe të dalë të fitojë. Basha ka dhënë dorëheqje. Dhe unë të vi të votoj për ty. Të dalë të fitojë. Basha po jo të fshihet pa deri pas zgjedhjeve dhe pastaj të dalë si humbës është unë si jam humbës. Dhe tani po dal. Se gjithë kjo është ideja juaj. Basha ka dhënë dorëheqjen. Edhe ka dhënë dorëheqjen. Si mund të përfaqësohet një njerëz që ka dhënë dorëheqjen? Ka një vendim, një njerëz që ka ikur s'mund të përfaqësohet. Ka një vendim të kryesisë. Një njerëz që vdes nuk përfaqësohet. Ka një vendim të kryesisë. Dhe përfaqësohet dhe mbi njerëz që vdes nuk përfaqësohet nga skuq. Vendjallet si Kostandini një vit më pas. Kryetari kur ka zvendësuar zoti Alibek ka marrë të gjitha pagat. Ka një vendim të kryesisë së partisë. Njeriu që vdes nuk përfaqësohet. Që një ka një vendim të kryesisë së partisë që një dorëheqjen e zotit Basha dhe që e ka pranuar dhe që është i protokolluar dhe që është i protokolluar dhe që kam njohur unë është njerëz personal dhe që është i protokolluar nuk po të njoh gazis dhe që ka është i protokolluar unë kam njohur një Gazmend Bardhi racional dhe që është tani ylli këto racional to gjëra të jo jo po të kërkoj po të pyes në emër të shikuesit teatrin atë në emër të shikuesit a e ke protokolluar dorëheqjen e Luzim Bashës? Dhe po të pyes apo më dëgjon apo jo? Po të dëgjoj pra. Po më dëgjon. Po më jep përgjigje. Po të jap më përgjigje, më dëgjoj, lutem shumë tani. Un po them Lulzim Basha ka dhënë dorëheqjen përpara kryesisë së Partisë Demokratike. Kryesia e Partisë Demokratike me një vendim të protokolluar ka njohur dorëheqjen e kryetarit të partisë. Çfarë nuk kupton deri këtu? Çfarë nuk kupton? Nuk kuptoj. Çfarë nuk kupton? Ja ta them. Çfarë nuk kupton? A pyete? Pse nuk doro, pse nuk kanë protokolluar një dorëheqje që nuk është me shkrim? Përgjigjë tipës. Po çfarë nuk kupton? Përgjigjë pra. Se ta kam thënë 10 herë dhe vazhdon po teatri. Teatër me ja, mua në studio ja, nuk bën ja, dot askush. Ja çfarë ku po kuptoj? Çfarë nuk kupton? Ja dëgjoj pra. Çfarë nuk kupton? Po kuptoj këtë. Po mbaj shënim. Lulzim Basha po. Ka bërë sikur ka dhënë dorëheqjen. Jo, nuk e ka bërë. Po dëgjoj pra tani. Po nuk e ka bërë. Po këtë kuptoj unë, a më pyete? Po nuk e ka bërë, mo ti si këtu për të bërë komente, ti e këtu për të bërë. Unë jam pyetje që sqarojmë opinionin. Unë jam kur ti përpiqesh të mashtrosh analizave. Kur ti përpiqesh të mashtrosh sikusin, unë jam për të bërë dhe koment. Dakor, bëj koment. Ti nuk e di ku mashtrova. Vetëm qetësoj. Mund të jesh mësuar me studio këtu. Ku mashtrova? Që lëpin shumë. Ku mashtrova? Ja ku mashtron ti. Ti nuk më jep mua. Ti thua që Lulzim Basha ka dhënë dorëheqjen. Ti thua se ti dhe nuk më jep protokollin. Është shumë e rëndë. Nuk e ke protokolluar. Është shumë e rëndë. Ti më thua mua, më flet mua për autorizim që do të ketë tani. O zotri. Realisht po bën teatr. Tani po bën teatr. Ore, unë them po bën teatr. Tani realisht po bën teatr. Dhe është një teatr. Unë po them Lulzim Basha nuk ka dhënë dorëheqjen. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk të pranon zotri dorëheqjen. Do dalim te vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ke dal atje. Kam pyetje të tjera unë për pas të vendimit. Atëherë vazhdo atje. Lëri komentet, bëj pyetjet, marrim sqarime. Të lutem, teatr në studio me ulërima edhe me përfitura. Jo më zotëri. Bëj me dikë tjetër, jo me mua, un kam marrë. Po un nuk kam marrë për të pirë. Jo, jo, nuk kërkoj unë asnjë pirë. Bëj çfarë pyetje do të shtij. Po un nuk thres për të pirë. Asnjëri nuk e thres. Bëj pyetje. Kisha një jam para homologun tent. Bëj pyetje. Po vallëti më të mëdha thosh. Bëj pyetje homologun se ju jeni dy sekretar. Bëj pyetje. Ju qesharak tani ti thua mua, un të pyes sinqerisht, ju jeni qesharak. Kush është pyetja? Jam par këtu ishte sekretari tjetër. Po un e kam parë demokratike. Ju ju keni dy sekretar. Pas 2 vjetës mund të vini mua këtu me 4 sekretar, me 6 sekretar. Unë kam fajin për këtë.
Që kemi keftuar javës tjetër flamur nopën. Si kemi? Se kam unë fajn, pra keftuar, ti ke zgjedhur. Sekretar thua dhe ti. Si e njeh si sekretar. Sekretar dhe zmendot një mbledhje. Ke një vit e gjysmë. Ke bërë shumë mirë, mbledhje bëra para. Bën mbledhje ilegale në një hotel, ti mund mbash klientët e hotelit, se ti tjetër smer dot. Mbledhje bëra para. Zotri, zotri, mund të thresë këto komente edhe një herë tjetër, këto komente të. Unë dhe zotri ti kam thirrur këtu, nuk jam përfaqësues. Të forcave politike, patjetër. Prandaj unë nuk kam qef, nuk kam dëshir. Prandaj duhet bëni komente me etik. Se jemi në një media. Se çfarë të fyem ty ne? Po patjetër pra, mblidhni thua, mblidhni thua klientët e hotelit. Jo zotri, po kë mbledh thjesht? Ka mbledh burra dhe gra, antar të kryesisë. Zotria të pyet. Antar të kryesisë së Partisë Demokratike. Deputet ishin në takimin tuaj? Të para një viti e gjys. Ti di orën 4 mëngjesit? Të para një viti e gjys. Dhe nuk vinu me deputetëve. Të para një viti e gjys. Po zotri. Po zotri para nga mbledhja e para, jo më janë së shfarë mbledhja nga më të rëndësishme. Po prapas kolegët është nga gjuan Timo, nga gjallët më të rëndësishme. Gjuan Timo më të rëndësishme, unë nuk e quaj më të rëndësishme. Tani përjashtoni deputet nga grupi nuk e quaj më. Unë nuk e quaj, unë nuk e quaj më të rëndësishme. Ti e quaj. Ti ke gjëra të tua. Ti e quaj më të rëndësishme, unë nuk e quaj më të rëndësishme. Sa të fiksoj se sa deputet ka qenë. E sigurt është që ka qenë shumica e deputetëve dhe mbledhja ka pasur quorum. Kjo është ajo që mbaj mendon. Në ishin 40 deputet apo ishin 39 apo ishin 35, unë këtë nuk e kujtoj dhe jam shumë i sinqertë që nuk e kujtoj. Diçka sinqerisht. Para një viti e gjysma deputet kanë qenë mbledhje. E kuptova, mirë. Ti se mban mend. Se mbaj mend. Po të diçka tjetër. Do të gënjej, them 40. Unë nuk e kam problem fare që të bie dakord me ty që Sali Berisha është i korruptuar, minus i demokracisë dhe duhet ikë. Po të themi aty një herë që të sqaroj pak. Po jo, po të them diçka, më dëgjoj më një sekond. Nuk e ka problem fare të bëj sikur se kuptoj, të besoj që zoti Pasha është dukur dhe s'ka lidhje me askën. Edhe këtë e pranoj. Jo, prit. Po pranoj që edhe zoti Pasha nuk ekziston. Po e bëj budallaj, nuk ka problem. Po e pranoj të dyja. Po, dakor. Por s'ke pse e bën budallaj? Po s'ka gjë. Pikë ashtu. Po tani ti mund thuash diçka besueshmërinë kësaj gjëje gjykojmë ne. Patjetër. Unë them që patjetër. Po e po bën budalla, po bëj sikur po e pranoj. Sepse unë se pranoj. Ti mund të kesh arsye dhe mund të kesh vërtetë. Dhe unë mund të jem duke më katuar. Dakor. Por debati që ne bëjmë ne këtu është debat për interesin publik, sepse po, po debati bëhet fatkeqësisht duke lejuar njëri tjetrin fatkeqësisht me fol. Dhe ky është qëllimi jon. Po. Fatkeqësisht ngjarjet që ne flasim, pavarësisht se për ty mund të jenë personale në kuptimin që është grupi parlamentar, partia, kryesia jote etj etj. Partia jote janë ngjarje të cilat kanë një rëndësi të madhe për interesin publik dhe megjithatë ngjarje që na prekin ne të gjithëve. Sidomos kur kemi punë tek deputetët, se në fund deputetët janë përfaqësuesit tan, i kemi zgjedhur ne, jo juve. Dhe kur ne pyesim, pyesim se duam të kuptojmë këtë gjë. Nëse ti bezdisesh nga këtë pyetje, jo nuk bezdisem nga asnjë pyetje. Nëse ti nuk do të përgjigjesh pyetjeve, unë bezdisem kur. Këtë se mbaj mend, këtë se mbaj mend, këtë se mbaj mend, se mbaj mend, dakor, ne nuk pyesim. Jo as atë tash. Unë them ato që i mbaj mend. Gjëra që nuk i mbajmë. Është pa besueshëm mos më shmend një mbledhje më rëndësishme e grupit. Po se mbajmë më mora sa antar. Që kur kanë mbaruar zgjedhjet nuk ka pasur gjë më trisht ajo se ju keni përjashtuar gjysmën tuaj. 10, 15, 12. Po nuk e mbajmë mend more. Po nuk e mbajmë mend më. Dakor, unë kam mëshita besoj se mban mend. Po se po çfarë syje kam që sta them? Do ishte pa përgjegjshmëri që mban mend. Çfarë syje kam që sta them? Po do ishte pa. Një proces verbal, mund ta kemi një shënim në fund të mbledhjes. Unë jam kryetar grupi, as sekretar grupi, kam një pyetje. Mund të kemi dhënës grupi, mund të bëni publike. As nën kryetar grupi, jam një nga anëtarët e grupit. Mund të bëni publike se nuk ka lidhje partia si sekretari i përgjithshëm me mbledhjet e grupit parlamentar. Në mbledhjet e grupit parlamentar, unë jam një nga anëtarët e grupit parlamentar. S'kam unë për detyrë as mbaj proces verbale të mbledhjes, as mbaj numrin e deputetëve, as firmos, as zbulos asgjë. Kam lidhje unë me përmendarin administrative të grupit. A mund të bëni publike? A mund të bëni publike vendi e firmosur nga antarët e grupit, sepse vendimi i presidentit grupit duhet me firmë të gjithë antarëve. Jo, s'është e vërtetë. S'është e vërtetë. Si merr vendimi? Vendimi mbledhe, vendimi sipas statutit dhe rregullores së partisë niset nga rregullores grupit, më fal, rregullores grupit. Vendimi merret nga organet statutore të partisë, që në rastin konkret është kryesia dhe këshilli. Rregulloria e grupit? Po. Rregulloria e grupit? Po. Thotë që i presidenton partia deputetët? Po, ja do ta përgjigj. Si antar partie. Jo, jo, po flas, jo si antar partie, flas si antar grupi, jo. Dhe antar flas për deputet, ju keni po përshtuar deputet nga grupi. Po. Dhe unë dua të di, sepse kjo ka të bëjë me mua, deputetët frasusim, dua të di, si keni përshtuar deputet nga grupi, me çfarë procedure, çfarë votimi, si është votuar dhe keni dokument të kësaj mbledhje, kaq. Po, ta ta shpjegoj. Po, e bëre të publike. Jam i qartë. Sipas rregullore, sipas rregullores së grupit, grupi miraton qëndrimin apo vendimet që marrin organet statutore të partisë në rastin e masave disiplinore ndaj deputetëve. Prandaj ta shpjegova dhe po ta nisja me ta shpjeguar që ka patur mbledhje të kryesisë partisë, ka patur mbledhje të këshillit kombëtar, sepse sipas statutit të partisë,
kur një mas disiplinore merë nda një antari të kryesisë së partisë, apo përfaqësuesit saj, në rastin konkret deputetëve, do duhet të miratohet nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Dhe pasi është miratuar nga pamja statutore, masa disiplinore ka qenë përfundimtare, pra pasi është miratuar nga Këshilli Kombëtar, është zhvilluar një mbledhje e posaçme e grupit parlamentar, kur janë ratifikuar vendimarrjet e institucioneve statutore të partisë. Si janë ratifikuar? Dhe vendimi, do ta shpjegoj, ka patur, po me vot. Kush është procedura e votimit? I vetmi, se kush, ja do ta shpjegoj. I vetmi i cili ka qenë kundër përjashtimeve brenda antarëve të grupit parlamentar, ka qenë zoti Alfred Rushaj. Unë dhe zonja Tabaku kemi qenë që do duhet përjashtohet vetëm zoti Sali Berisha. Këto e ke thënë. Po dua të të shpjegoj pra. Antarët e tjerë të grupit. Antarët e tjerë, unë mbaj mend çfarë shkoj. Antarët e tjerë të grupit kanë miratuar vendimarrjen e institucioneve të partisë. Pra grupi që ka marrësi e partisë, e kuptova. Një sekond. Grupi që ka leve partisë. Grupi parlamentar, që ta dish në ritan, hape statutin dhe verifikoje, është një nga organet statutore të partisë. Po nuk është pra grupi vendos çfarë vendos partia. Patjetër. Pra, në çdo vend të botës, përfaqësuesi im, i bindet vendimet e partisë. Në çdo vend të botës, se dia këtë gjë. Grupet parlamentare ndjekin të njëjtën linjë okay. Dhe veprimtari politike si partia antarë të cilës janë. Jo se kam fare gabim. Se kam fare voton kundra partisë. Edhe se kam fare komplet. Kam tjetër sistem. Ju lutem, ju lutem, se më jep thënë po. E di më mirë sa mua. Kam tjetër sistem ata. Jo, ata nuk janë ata. Ata nuk janë edhe një fjali. Ata nuk janë me listë partie. Apo jo. Okej, okej. Tani se janë deputet që vinë nga listat proporcionale të partisë. Okay. Unë po kemi për në sistem një gjë që nuk e kemi ditës në fakt, po diskutojmë një përjashtim. Po të kemi dalë te përjashtimi para një viti, por ka një gjë që nuk e kemi sot me PD-ja të sotshme. Me ide të është e qartë, përjashtimi bëhet nga Këshilli Kombëtar, është e caktuar. Edhe grupi i rithemelimit dhe kjo Partia Demokratike sot e mbrojnë kryetar grupi Luciano Boshin nga Këshilli Kombëtar. Nuk e mbrojnë nga grupi parlamentar, se grupi parlamentar as mbi të dot. Dhe duhet se më jeton grupi. Sa do të bëj partia, po se bëri grupi. Jo, ai për ata është, për secilën palë ai është ata grupi. Ja ta shpjegoj në shtesë të saj. Nëse ata do kishin të drejtat ligjore për fajësimit të partisë, kryetari apo sekretari i përgjithshëm i partisë njofton kuvendin që ky është kryetari i grupit. Cili është neni që përjashton një deputet ke sa të partisë kuaj? Po të them ne tani, lutem, se na mbajtë 50 minuta me gjë që se kemi temë tani apo. Vazhdo. Vazhdo, jo, jo. Po ti bëj çfarë duash, mos po them gjë. Po ti lutem të vazhdoj. Ne kemi hapur një gjë tjetër ti merresh me ca përjashtime që. Ne po flasim asnjë për partinë. Nuk ka pas ka kuptim apo për tani. Ne kemi diskutuar edhe para. Ne do të diskutojmë për opozitën që jeni burtën. Po dakord. A për zgjedhje? Trasim çka bur. Po sepse po nuk bëhet çu, nuk bëhet. Statuti e përcakton. Po pra po ato statuti ka drejt zotria. E thon statuti që përjashtimi bëhet nga Këshilli Kombëtar. E ka nga antari grupit. E ka përcaktuar statuti. Antari grupit? Antari grupit parlamentar. Masa disiplinore. Në hy. Ça neni? Masa disiplinore do të jeni neni tani. Masa disiplinore përjashtimi, kush masa disiplinore? Masa disiplinore përjashtimi, kush masa disiplinore? Tre masa ka disiplinore. Neni që ka masë disiplinore. Pa tjetër, po. Përjashtim, pezullim, vërejti. Janë tre masa disiplinore. Atere, thua i gjatë të nuk e pengoj do të këtë që të po jo, në buna është të tasin për gjera që kemi arë. Atere, folë, po thëmë që të këpër të. Po jo, po unë e njësa kështë të kemi rrugë lecimen. Të kemi një referencë kur flasër. Kjo më shqetëson. Referencë kam unë. Qa referencë e kjo? Kjo më shqetëson. Kam unë. Si merë vendimet e partijës. Ja, e di që kam unë referencë. Si duhet funksionoj? Unë po të themë si statut. Unë kam, i referohem faktit. Statut i është kështu. Do t'ja bilekaj. I referohem, pluden, vetëm i sekundë. I referohem faktit që ka dhënë dorëheqje një kryetar partije dhe për një vit e pas të lutem. Forumet nuk mblidhen për të zgjedhur një tjetër. Por kanë vendosur po, ta zgjedhin pas 15 muaj. Nëse më jep. Nëse më jep. Ta dua të di unë. Nëse ti do ta zgjedhësh pas 15 muaj kryetarin e partisë. Dhe jo në një parti që është një dramë të madhe, në një vend me probleme të mëdha, ti kërkon ta zgjedhësh kryetarin e partisë 15 muaj ke marr vendim më pas, pasi të mbarojnë zgjedhjet. Po. Të, mund ta shpjegoj. Ti ta thuash. Do më apo ti ta shpjegoj. Po ti ta thuash tu. Po. Urdhëro. Mund ta shpjegoj. Shpjegoj. Faleminderit. Pse pas 15 muaj? Ë? Po. Pse pas 15 muajsh? Po pra ja, po të mlesh ta shpjegoj, do ta shpjegoj. Në 21 mars 2022, zoti Basha dha dorëheqjen. Në 22 mars 2022, dhe këto janë gjitha veprimtari publike, kuptimin që janë pasqyruara në media. Në 22 mars 2022 është mbledhur kryesia e Partisë Demokratike,
Më falë, për pare se mbidhë që kryesia, është mbidhë grupi parlamentar të lutem më dëgjo. Jo, kalendar në enciklopedik. Jo, jo, s'do për kalendar, do të shpjegoj gjdo veprim dhe arsyet. Jo, janë shumë të rënsishme. Pse jemi sot në këtë situatë, do të shpjegoj. Po, jo, jo, pse ti, është pyetje shumë e thjeshtë. Po pra, po do të... Ke vendosur 15 muaj më parë... Ja, do të shpjegoj. Kryetarin do të zgjedh 15 muaj më pas. Jo, se kam vendosur ashtu, po më lër një sekond. Po si e ke vendosur? Më lër pra një sekond të ambaroj. Në 22 mars 2022 është mbledhur grupi parlamentar fillimisht. Dhe grupi parlamentar ju e dini ka patur diskutime edhe përpara dorëheqjes se ishte organi që nxiti zotin Basha të bënte një hap pas. Dhe prezantoi një platformë me 4 pika në 22 mars 2022. Ma shpjegoni një hap pas se kuptoj. Hap pas që që të tërhiqej zoti Basha la dorëheqje. Është aty po zoti Basha la dorëheqjen. Se është aty ta shpjegoj më vonë, po tutje mos ndërprite kjo, është shumë e rëndësishme. Ku kishte dy çështje kryesore. E para ishte që njihte dorëheqjen e zotit Basha dhe përshëndeste dorëheqjen e zotit Basha dhe i bënte thirrje zotit Berisha që të bënte të njëjtën gjë, të tërhiqej nga ambicia e tij për qen pjesë aktive vendimarrëse në Partinë Demokratike dhe shtrinte dorën për grupimin e zotit Berisha, që duke qenë se tashmë vendi i kryetarit ishte vakant, Partia Demokratike, cila ishte plagosur nga një luftë 6 mujore me njëri tjetrin, të drejtohej nga një trup e përbashkët me përfaqësues nga pjesa jon dhe nga pjesa e zotit Berisha. Nuk ndodhi. Duke qenë një sekond. Duke okay, qenë se shumë, nuk duke qenë se ishim një vit larg zgjedhjeve dhe realisht imazhi i Partisë Demokratike ishte dëmtuar shumë rënd, u çmua që propozimi për drejtimin e partisë deri në zgjedhje lokale, që mos copëzohej partia me sherrë të tjera të brendshme, e të lollej me sherrë të tjera në procese zgjedhore pas zgjedhore, se partia 3 muaj kishte që kishte kaluar procesin zgjedhor, partia drejtonte ky trup. Ky qëndrim i grupit parlamentar e përsëris është miratuar nga kryesia e partisë si një platformë dhe shtrirje dore ndaj zotit Berisha. Ra, nuk u bë. Një sekond. Në 25 mars, po? Se nuk mund bëjmë se kur nuk ka ndodhur asgjë, po jo, nuk zotit bëjmë. Berisha, ja një sekund pra, lutem, ma lërë të asjeroj se shumë e rëndësishme. Po? Nëse nuk ju bind, bëni pyetjet që doni, po më lejoni të shpjegoj me qetësi çfarë ka ndodhur dhe pse nuk është vepruar. Po vetëm një gjë, ne dimë çka ka ndodhur, se okay. Kemi përcjellë këto ngjarje. Jo, po sa e harrojmë. Ne logjikën se çka ka ndodhur ne dimë. Se janë bërë të... mbledhjen e grupit ne që po jashtoj të po. Ju... Në 25 mars, një sekond. Kishte pasur kohë të zgjedhësh kryetarin. Të lutem, jo nuk jo s'kam pasur kohë, nuk kam dashur ta zgjedh, do ta shpjegoj. Çfarë thot statuti? Jo të lutem. Ja pra çfarë thot statuti? Statuti skafa. Në 25 mars 2022, zoti Berisha është paraqitur në zyrën time, një merë një vendim gjykate në dorë, ka ardhur në zyrën time, dhe tha, për shëndetje zoti Bardhi, ky është vendimi i gjykatës, një shkarkimin tuaj nga detyra, partia jam unë. Në 25 mars, pra 2 dit apo 3 dit, pasi ne kishim parashtuar... Ka arruar të këtë qëfar kam arruar? Ka arruar të caktove ngeleta një kërëtarë? Po, se saktova. Dhe që Enkelet Alibeja nxori në platformë që pas ka qenë pikërisht kjo që keni bërë. Jo, jo, s'ishte platforma Enkelet Alibeja këtë. Platforma Enkelet Alibeja, jo, jo, jo. Ai e lexoi. Kryetarin do të. Edhe një herë, në 22 mars që të bëheshin zgjedhje lokale, po thashë. Jo, ishte propozimi i deputetëve. Po pra, kjo është bën sot, ishte në platformë. Jo, prit një sekond pra, se s'është kështu e ton, pra nuk është kështu. Po mirë, po më lër ta mbaroj. Po pra, ktheu pak te Alibeja, pastaj vazhdo me Berish. Yes, po shpjegoja arsyet që lidheshin me zgjedhjet. Po pra, dhe kjo Alibeja dhe platforma. Jo, Alibeja ishte rregull statutor, zbatu rregulli, pra ishte veprim që ngarkonte statuti, nuk ishte lidhje me qëndrim politik. Pa mbledhje kështu kompakt. Në 25 mars 2022 zoti Berisha u paraqit në zyrën time dhe tha, jeni të shkarkuar, partia jam unë. Dhe pavarësisht ai vendim gjykate, nuk kishte forcë ligjore, ne e pranuam si një realitet juridik dhe politik, liruam selinë e Partisë Demokratike, dhe zoti Berisha filloi të sillej sikur të ishte Partia Demokratike e Shqipërisë. Nisi proces të brendshëm zgjedhor. Yllit lutem më dëgjo se pastaj më bën pyetje ose më thua gjëra që unë nuk kam. Nuk them me aty unë se unë jam i qartë çfarë. Një sekond. Ti po po më dhoni mua një kalendar të qartë enciklopedik. Se kemi ngecur prapë, se jemi në këtë situatë ku jemi. Jam i qartë. Duke qenë se zoti Berisha nuk e pranoi platformën që ne i propozuam në 22 mars dhe hyri në selinë e Partisë Demokratike dhe filloi të sillej sikur ishte Partia Demokratike, në 30, jo në 30 prill, diku në fillim të muajit prill,
grupi parlamentar është rimbledhur dhe ka propozuar një platform të re, që bia ajo që thot Antoni për zgjedhjet pas zgjedhjeve. Cila është kjo më? Pra ajo ishte si një propozim paraprak për të qetësuar gjakrat midis nesh dhe për të pasur një pajtim mes gjithë grupimeve brenda partisë. Në prill grupi doli me një tjetër platform. I tha zotit Berisha, ke nisur një proces organizimi të partisë. Të lutem, stopoje, dhe këto janë gjithë dhëna publike, po ti kërkoni në Google, dalin të gjitha qëndrimet edhe platformat se janë me shkrim të grupi parlamentar dhe të kryesisë së partisë. Dhe i tha stopoje procesin e një anëshëm që ke nisur nga baza deri në qëndër, të fitojmë një muaj kohë, të ndërtojmë një proces të përbashkët dhe të fillojmë pas një muaj organizimin e partisë nga baza e partisë deri në krye të saj. Edhe kjo platforme grupit parlamentar u hol poshtë nga Zoti Berisha, e cili vijoi me ngritjen e strukturave paralele. Ne ishim përpara dy zgjidhjeve. Ose të formsonim ndarjen përfundimtare të Partisë Demokratike në dy deg, ose të prisnim zgjidhjen e ngërçit ligjor dhe hapjen pas ti të një procesi të përbashkët zgjedhor, sepse unë nuk mund të ndërtoj sot strukturat Partisë Demokratike, ku një pjesë e Partisë Demokratike nuk e njohin këtë proces, sepse kjo do të ishte një ndarje përfundimtare e Partisë Demokratike në dy pjesë. Unë nuk e shikoj zgjidhjen as unë dhe as kolegët e mi, nuk e kemi parë zgjidhjen tek ndarja në dy pjesë e Partisë Demokratike. Ne kemi evidentuar një problem që është në Partinë Demokratike, 2, 3 apo 4, ndërkohë që gjithë pjesa tjetër kanë përgjegjësinë dhe përgjegjshmërinë për të mos e copëzuar Partinë Demokratike. Dhe zgjollëm që ne nuk do ndërtojmë asnjë proces paralel të njëanshëm me një pjesë të partisë, sepse në atë mënyrë do kishim ndarë partinë në mënyrë përfundimtare në dy pjesë. Pra, dhe kishte një proces, a mund kishim bërë ne siç bëri zoti Berisha, që të kishim vijuar edhe ne me aktivitet politik, me ngritje strukturash paralele, me ngritje kryetar seksioni, grup seksioni, kryesi, këshill kombëtar. Pse ju ka ndajmi që nuk e kuptoj që Berisha kishte ndarë përfundimisht me ju? Dhe kishte bërë gjitha këto që thua ti tani. Edhe un jam ndar përfundimisht me zotin Berisha. Po, juve... Kjo nuk ka asnjë diskutim. Po demokratët që i shkojnë mbrapa zotit Berisha nuk janë ndar përfundimisht. Demokratët që nuk janë me ne thua dhe janë me Zalin Berisha. Me demokratike dhe demokratët, jo më nuk do reformoj. Udhëheqja duhet ndryshoj antarët. Duhet të shërbej antarëve, po duhet të ndryshoj. Nuk thash duhet të reformoj, të edukoj antarët që ta kuptojnë. Këtë thashë se në gjithë të gjithoni ajo që un po them, në gjithë të gjithoni ju është mungojnë antarët, në gjithë të gjithë tregove. Ajo që po them un jo nuk mund të bëj. Mungojnë antarët, nuk mungojnë antarët. Ju po thoni, e di çfarë thoni ju, ata e vendosin mungojnë antarët. Ta them në mënyrë metaforike, për shkak perceptimit që keti dhe që kanë. Po na thot ju, ta them në metaforike. Ka zgjallur Krishti. Jo, ta mbaron, nuk ka nevojë për fytyrën e Enkelit Alibeaj. Nuk ka nevojë për fytyrën, jo, thashun se përmend afare. Selinë Partisë, po jo, nuk e përmend afare Enkelit Alibeaj. Ka ardhur në, ka marr Krishti fytyrën, po jo. Mos thysin atyre që gjëra të jo, themos unë. Jo, po i them popullit un, se ti kalendarin e zove. Ti kalendarin e zove. Opinion tënd. Unë të bëj pyetje ti lezo kalendar. Si përkthim timin, jo. Zotri, ti lezove kalendar. Të shpjegova. Datën ka që ka ndodhur kjo, ti që ke mjeshtrin mbajtjes datave. Të shpjegova. Unë nif një Sali Berishën që mban mend data kështu. Të shpjegova. Va, të mëdha shumë, të panumër dha. Të shpjegova. Kjo nga një njeri më i madh se Saliu. Sepse këto janë akte të rëndësishme për Partinë Demokratike dhe unë i bëj. Ti po më thua më data. Dhe por ti nuk po më thua konkluzionin tënd. Zotri, po ti s'ke vajt antarët, se partia e përket antarët. Kush tha ty që s'kemi vajt antarët? Sot Engeli Dalibeja ka qenë takim antarët. Jo, pse s'keni bërë votim antarët? Dje ishte në takim antarët. Nuk është problemi Engeli Dalibejait, që ju ka kapur fyti Sali Berisha dhe nuk i transmetoni aktivitetet politike të tij. Ne nuk transmetojmë aktivitetet. Si ka kapur Sali Berisha? Për fyti. Të kujt? Për fyti, mediat edhe televizionet. Ne edhe mund ta ketë kapur Sali Berisha. I ka kapur ne për fyti. Jo ty more, jo. Ne televizionet po çin televizion, televizion këtu. Zoti Alibeja, Zoti Basha janë krijesa Zoti Berisha. I ka krijuar Zoti Berisha nga Içi. Edhe ty, Zoti Berisha ka krijuar. Mua as ka krijuar, s'ka pasur fare. Un kam qenë shqiptar për ime vrapore. Dhe Zoti Alibeja. Ti po vjen me një njerëz që ka ikur me vrapun nga Sali Berisha. Un jam i pari që kam ikur dhe kam qenë ti. Ka ikur me tmerr mes natës nga Sali Berisha. Ti po flet me një njerëz që s'ka lidhje fare.
ka ik me vrap. Pra, e kisha në politik, e kisha në politik. Ti do duhet të thuash si individ. Jo, jo, nuk ka problem. Se si individ është zotëri. Zotëri, e di. Gazi nuk ka problem. Me të gjithë këtë kalendar enciklopedik që ti më citove mua. Ne është angazhuar nga zotëri. Ishte duke na thënë. Jo, nuk jam angazhuar se duhet të kesh çështje tjetër, nuk ka rëndësi. Ne, me fytyrë si Partisë Demokratike pas karrës, ti je i vonë, e ke fillu, e ke fillu me 81 vjeç. Në politik. Nga 0 në maj, po dëgjoj. Jo, jo, se kanë filluar në 0 në anëtar Partisë Demokratike kanë qenë. Edhe unë jam themelues si Partisë Demokratike në studentë vjetorit. Po, politikë janë futur vet tani. Po ç'ke bën politikë derisa të mori Zoti Basha, Zoti Berisha. Tani më po flasim. Me ç'ke bën? Me ç'ke bën Berisha bën personale, ke thënë ka punja indirekte. Se bëra fare. Në politikë, jo, në politikë ty të ka futur Zoti Berisha dhe Zoti Basha. Unë jam futur vet, kam pjesë në studentë vjetorit. Patjetër. Ta mbyllim këtë çështje. Atom kanë futur politikë. Jo vetëm kaq, po megjithëse u kam punuar më shumë, ju keni bërë më shumë karrierë. Me qira fjalë kësaj. Me dëshirën, me dëshirën dhe besimin e Zotit Berisha. I cili ju ka, i cili ka bekuar, ju ka besuar Zoti Basha, Zoti Alibej dhe gjithë ju. Do ta duash gjë që ta marrësh. Po pra, dhe gjithë ju. Nuk e ke dashur. Dhe gjithë juve. Sot tani që ke ngel pa pushtet, shtutmori Berishën deri dje së vitosesh. Tani pushtetin e nevojshëm. Po nuk ka problem, o gazet. S'ka problem. Personal. Nuk ka problem. Edhe politik. Nuk ka problem. Në 3 muaj keni ndryshuar në 13 muaj keni ndryshuar 100 herë qendrimin Zoti Berisha. Nga heroi kombi. Un? Jo, jo, partia juaj pra Zoti. Asnjëherë në botë. Nga heroi kombi. Ta ndryshuar. Kishte kishte pasur Abilekaj. Të njëjtin qendrim për Zotin Berisha. Abilekaj dhe Murti, se i lam jashtë. Ti ke ndryshuar qendrim për Zotin Berisha dhe ky është fakt. Po letën mos e bëni personale. Ti po kritik. Edhe sot i them ti iki. Edhe sot. Ti ti thua tani për një moment më shfaqje si njeriu më parë mor në botë, pastaj sulmon personalisht. Unë i kam personalisht më thua. Unë edhe sot i them ti iki. Tash ka hyrë në politikë nga Zoti Berisha. A mund të fut një kolegë këtu? A bine kaj përfundon me sulm këtë ndryrë pra. Zoti Basha, u kam shpjegimin që i bëri, shpjegimin që të bëri vllai gjatë të gjerë. Çfarë i thua? Unë e dija që të ka fut politik Zoti Berisha. Lutem. Gjëra i di gabim. Po dakord more. O mund të jetë historinë e Partisë Demokratike e di gabim. Po e kem mësuar vonë dhe në mënyrë sipërfaqësore. Po mund të jetë pak më thellë. Unë do të ta di. Jo, jo, pak më thellë. Disa gjëra i kam mësuar nga ty. Patjetër, patjetër. Ti ke thënë gabim, problemi jot. Ti ma ke thënë në politikë më ka afruar Zoti Berisha. Po ti kam thënë gabim, tani se nuk do të bëjmë. Po ti patjetër. Gazi po ti sa jogë në moment. Jo, më pse kush të ka bërë kryetar të kryeministit më bot. Kush ka kandidat për deputet i PD-s? Patjetër. Kush të bëri kandidat për deputet? Partia Demokratike. Ti kush bëri? Ti kush bëri? Partia Demokratike. Partia Demokratike. Partia Demokratike Lulzim Basha. Unë se mohoj. Nëse ti e ke kompleksa. Po pra, po ka fut politik, pra, ka fut politik, se kam qenë student i vetë, jam themelues. E kam themeluar Partia Demokratike. Patjetër. Pasi e themelove. Ti e gzon sot, që ti po i mban vulën sot. E kam themeluar unë. Pasi e themelove. Ti ke ka vulën. Pa pyetur mua mban ti vulën. Pasi e themelove. Ti futi në bisedë dy kolegë. Kontribuova për Partinë Demokratike. Ku? Kudo, në kryeministri, në media, në popull. Pasta iku me vrapë në partijet e politike se o të merua. Në kryeministri, me partijë, qa i bëti ju kësa partijë? Pa tjetë, pa tjetë, dy vjetë dhe kam ikur. Kem hyrë aktivisht në politikë. Kry iku me vrapë sepse partija demokratike të tremte. Kam qëllë dhe për para kryeministri. Edhe mua më kujtojt me zika lënët e godina atje. Ti po bën një... Ofer. Po bën një... Duket si po bën një gjithë madhek me këte që po bën në mua. Po të duket si po bën... O, se jemi, doni të... Më the, përfaqësuar situatën doni ta qesh. Edhe ti ke qenë në politikë. A ju lutem. A Bilekaj, këtë dha atë përgjigje, e dëgjove? E dëgjova dhe po pres të flas me zotëria. Fol atëre. E para, zotëria tha që dha dorëshën Basha dhe harroi që pas dorëshës së Zotit Basha, nga 22 deri në 25, emëroi në 21. Një kryetar. Po dëgjoj. Emëroi një kryetar. Po pra 21 dha dorëshën Basha, nga 22 deri në 25 ti emërove një kryetar. Në 21 është caktuar Zoti Alibej për dëgjuar. Emërove ti. Jo nuk emërova unë, emëron statuti i partisë. Edhe këtë kemi seruar herë tjetër. Ata, tani do të lexoj pak statutin. Po, lexoja. Me që jemi statuti. Po. Ne jemi 46. E lexove edhe herë tjetër, është ta dim se po përsërisim një emision, jo, ndërkohë që nuk po flasim për gjëra. Si më dëgjoj tani? Cilat nuk keni ftuar? Si tani ti trego ku e ke rëstuar ne? Ti gjëra në kaluar dhe nuk e thua dot. Se ka dalë një dokument edhe sikur ti e ke. Po jo tani se ta lexoj të plot. Ti je bisedë tani edhe çka respektohet ti. Ne jemi në mungesë të zgjatur të kryetarit të 26. Dhe në autorizim të ti, njëri prej tyre zvendëson kryetarin. Po. Kretar. Tu po flasim për autorizimin, mbaj shënim, të është nejnë 26.4. Po. Po flasim për autorizimin, ka shuar kryetari. Po. Në munges të zgjatur, thot, statuti, nuk thot në doreqe. Po. E dyta, thot, në munges të këti autorizimin, duke përshirë rase dhe doreqes nga tyre kryetarit, që është kemi këtë rast, po. Sekretari për gjithë mbledh këshillin komtar. I cili? I cili komandon në kryetarin, këshilli komtar. Jo, jo, i cili, lezoj pak. Mbledh këshillin komtar, i cili komandon në kryetarin të drejtojnë partin dhe në rikësimin e kryetarin dhe tyrë,
Apo zjeni kryetari i tri. Jo, lexoj, lexoj tamam. Kaç, kaç, që urdhro. Merë lexoj. Jo, lexoj un statutin, po merë. Po vazhdo. Një statut. Po, s'keni për tjetër këto ditë? Dakord, jo, jo. Se ju du letra. Pa protokolluar. Letra të formuar. A ke bërë statut tjetër? A ti pa, në faqen zyrtare e Partisë Demokratike kjo, nuk e ka marrë nga. Jo, dakord, jam po ashtu është. Akti i parë që bën sekretari përgjithshëm në dorë heqe, jo në mungesë të zgjatur, është që mbledh Këshillin Kombëtar, i cili vendos. Jo sekretari përgjithshëm. Tani ju jeni në shkelje, në dy shkelje. Para se të vinte Sali Berisha te selia juaj, e para që pas ka dëshuar një autorizim ai që lëshohet vetëm në mungesë të zgjatur, dhe jo në dorëheqje, dhe e dyta që nuk e mbledh Këshillin Kombëtar. Jo, jo, një sekondë. E treta është pastaj. Mbarove autorizimi, lëshoj. Ja, ta mbaroj treta atë. Okej, fal. E treta është pastaj që kur vjen ai dhe merr pjesë, ju duhet të bëni një proces, si kishim menduar juve, që atë platformën që paraqiti Jani Behaj me grupin parlamentar, që ti thua është e grupi parlamentar, që nuk do bën zgjedhje deri pas zgjedhjeve lokale, të u bë realitet sot. Kjo ishte dhe ishte marr masat që me autorizimin e Bashës, po këtë diskutojmë më vonë. Tani këto dy shkelje mund të mos harroni. Po, së pari autorizimi lëshuar nga zoti Basha nuk ka lidhje me drejtimin e partisë. Nuk ka lidhje me drejtimin e partisë. Ka të bëj me çështjet që lidhen me zgjedhjet, siç ka autorizim për çështjet që lidhen me përfaqësimin në gjykatë, siç ka autorizim për çështjet që lidhen me financat e partisë. Siç ka autorizim, siç ka autorizim, më fal, a mund ta mbarojnë në 46 statutit, po më djo muaj sekond. Në 46. Po. Më thonë çim pik. Të flasim konkretisht se këtu është problemi. Që më djo ta mbaroj pra, ta mbaroj. Se s'ka marrë me lecu statutin se statutin e di. Jo, jo, ne do të themi kush është lishmëria, se këtë lishmëri më flasim tu. Lishmëri pra. Po kjo është statuti është lishmëria, se këtë lishmëri. Po. Si kundër ka autorizim për mënyrën e administrimit të, po themi, punëve administrative të partisë. Pra gjitha këto autorizime garantonin funksionimin normal të partisë në çdo aspekt. Drejtimi, dhe ajo që ju lexuat, ka të bëjë me kush do drejtoj partinë demokratike gjatë kohës ku kryetari ka dhënë dorëheqjen. Çfarë situate ishim ne në 21 mars pasi zoti Basha dha dorëheqjen? Kam thirrur kryetaren e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe dy nën kryetare, duke qenë se ishte kompetencë e sekretarit përgjithshëm që të thërriste mbledhjen e Këshillit Kombëtar për të diskutuar mbi mbledhjen, që mos ishte një çështje që ta merrni vesh nga televizori, për të diskutuar për se kur do të zhvillohet mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, që do të zgjidhte njëri nga dy nën kryetarët për të drejtuar partinë. Sepse si pas statutit, dhe ajo dispozit nuk mund lexohet e shkëputur, si pas statutit, në çdo rast Partia Demokratike ka të pakton dy nën kryetarë. Dhe do duhet jetë Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike që zgjedh njëri nga të dy që mos zihen nën kryetarët, se kush do ta drejtoj partinë. Në atë takim, zonja Tabaku më ka pohuar në prezencë të nën kryetarit tjetër dhe të kryetarit të Këshillit Kombëtar, lutem më thonë. Ta përfundoj. Po kemi bërë këtë bobet. Si? Këtë bisedë kemi bërë. Patjetër. Po, dhe të kam thënë që ti se më thuaj se kam pra ta mbaroj. Ku e bazon në cilën nem statutit? Po hapim statutin këtu dhe më thuaj. Në lezim ta ti nem për traktor. Ti pa e mbledhur që tu thonë mbledh Këshillin Kombëtar, nuk thotë takon në kryetar dhe i pyet ta bën ti. Që të zgjedh njëri nga nën kryetarët. Që të zgjedh njëri. Po Këshilli Kombëtar, jo sekretari i ministrit. Po Këshilli Kombëtar kishte zgjedhur nën kryetarët, mos ishin temruar ata. Jo, jo, Këshilli Kombëtar. Nuk thotë zgjedh nën kryetarët nga e para. Po çfarë pra? Thotë komandon njëri nga kryetarët në detyrë, Këshilli Kombëtar. Po. Po pra ku umbrot Këshilli Kombëtar? Po ja pra të ta shpjegoj, pra më lër ta mbaroj. Partia kishte shpjegoj një jetë partia, nuk është mirë. Po, e çfarë tani kuptoj. Të pëlqen kjo pjesa se drejt klikimet edhe jo më klikimet, varet me klikimet. Mirë po. Unë kam dikur edhe këtu, nuk ka problem. Unë thashë me Luizin edhe. Unë të thashë që teatri nuk më pëlqen, po ti vazhdo. Ju jeni bësi Luizin, Big Brother hyr është Partia Demokratike. Dakor. Po tani të lutem shumë. Dakor. Edhe kjo. Tani ç'ka lidhje me klikimet ne tani? Ne kemi i themi njerëz, po duan na shikojnë, po duan më kurmos na pafshin. Gjykoj vetë për mos e mbledhin. Jo, nuk e gjykoj. Gjykoj zoti Gaz.
Bardhi që nuk do ta mbledhë këshillin. Nuk kisha çfarë propozimi ti bëja këshillit kombëtar. Ku di ti lëra këshillin dorë ka kryetar këshilli. Se ke ti dorë. Nuk kisha. Ti mbledh këshillin dhe vendos këshilli, ja të jep zonja tabaku këshillit, ja thoshte. Tani do unë nuk kam këshilltarën e Ritan. Unë po shpjegoj. Unë po shpjegoj. Po se thuj, leja ti bëj arrogant, çe bëra arrogant. Po nuk jam arrogant, more. Po çe bëra arrogant, e kam fal arrogant. Ja kuriozitet, çe bëra arrogant, zonja i thon. Ambarove. Çfarë mendon se je? Ambarove. Çfarë mendon se je? Ambarove. Ti je përgjegjësi edhe dhe për mua. Për situatën ku je. Për mua. Po, minimumi i etikës, edhe maksimumi i arrogancës është mos lësh tjetrin për të folur. Po pra, po ti po na shpreh. Unë juve folu gjysmore, unë ju dëgjova në toni foli. Ti na lexon mbajta. Vetëm po pyesim unë mbajta kalendarin e punës. Unë mbajta. Ne vetëm po pyesim unë. Nuk e ke mbledhur këshillin kombëtar si zotë statut. Po shpjegoj, po mos ndorysh ti, unë po ja shpjegoj Antonit, i cili është duke më dëgjuar me shumë. Po më Antoni s'po kupton që fare, ja ka shpjeguar. Bën përpjekje ta shpjegoj, ai nuk e kupton. E di ti. Sepse nuk e ke mbledhur këshillin kombëtar, ai nuk e kupton. E di ti, po ai. Po tani për trapa na merr ne këtu. Po s'po thot gjë. Ora jeni vetë apo jo? Edhe kjo merr. O zotri, a kupton çfarë po thua? Edhe kjo merr. Ai po thot zotri, ti nuk e kjo merr shumë klikime. Nuk e mbledh ushtrin kombëtar. Edhe kjo merr shumë klikime. Ne ti tani i bie nga aretares. Edhe kjo merr shumë klikime. Tani pa por na. Ora ne na ke gjetur ditë na vini ashtu. Ora ke mbledh ushtrin kombëtar apo jo? Edhe kjo merr shumë klikime. Zotri, zotri, e ke mbledh ushtrin kombëtar? Mos për ti, mos bëj teatr, të lutem. Teatrin e bën ti. Pra Anton, që tregon prallë me mbret. Dakor. Shumë të lutem shumë. U qetësove. Zotri, e ke mbledh këshillin kombëtar apo jo? Po këtë po thot zotria. Po jo, pra jo, po thot se ka mbledhur. Atëre, jo, nuk ka mbledhur asgjë. Se ti asgjë s'ke bërë asnjëherë. Asgjë s'ka mbledhur. Në të gjitha gjërat që na tregon ne këtu, po ju sikon pse s'ka mbledhur. Ti s'ke bërë asgjë. Ti s'pas ke. Ti përgjigjesh. Ti protokoll nuk ke. Mund të marrësh leje nga dy zotrit në studio. Ti për të zërë ban nuk mban. Në mbledhje. Mirë që s'ka respekt. Vjen këtu dhe thua çfarë të duhet. Pa kënë respekt për pyetjen tënde. Jo, ti nuk ke respekt sepse ti po na sjell vërdall për disa pyetje të thjeshta. Ti vjen vërdall me thënë se porta më brek kalendarin, lexon nenin. Pastaj një rast tjetër thua nuk e di statutin, po nuk e di statutin. Një moment e lexon, një moment se lexon, një moment se protokoll. Një moment se protokoll, një moment është partia, një moment grupi parlamentar pra. Kjo është teknika që ti zot përgjigjesh. Dhe kjo është munges respekti. Ti mund nuk munges shumë e madhe. Po po them diçka. Ne po sillemi shumë shumë normalisht. Ka një shqetësim se nuk na plas fare as me Sali Berishën zotri, edhe a grupin tjetër. Edhe po të flasim ne na plas se s'ka opozit fare në Shqipëri. Po. Kjo na nuk ka fare. Po, dhe fakt po. Ai del dhe bën çaj do qefi ai tjetri. Dhe në fakt po flasim, në fakt po flasim për opozitën. Po, jemi kthyer. Po, po po flet. Po flet edhe kon prallë me mbret. Është hera e dytë që jam në këtë studio dhe po bëni të njëjtat pyetje dhe jeni shumë. Shinë njëjtën pyetje, ma ai komisioneri të mori për por. Komisioneri sapo ka thënë në një televizion tani. Po nuk u paraqit Lulzim Basha. Nuk ka, nuk duan të zgjidhin. Nuk ka zgjedhje, nuk hyn. Dhe ju zonë të hyni zgjedhje. Që të humb Saliu dhe pastaj të vini ju. E kupton apo jo? Komisioneri sa po ka thënë? Po të leshti me fol do kuptoj atë që ai ka interes, jo atë që don ti. Jo, jo, ai dëgjoj, ai trerë sot. Okej. Cilin kontar zotri? E ke mbledhur si kontar? Jepi përgjigje atë. Jepi përgjigje. Ore ke mbledhur si kontar? Jepi më përgjigje ti. Ata ka bërë ty pyetje, ama ka bërë mua. Jo, ty, po ti s'do të përgjigjesh. Atë më lër. Ti po vjen vërtet. Më lër të përgjigjem. Unë nuk përgjigjem as si don ti. As si mendon ti. Po un kam respekt për shikuesin. Po pra, dakor, edhe un kam. Domethënë ne nuk mund të bëjmë këtu si po dha për brek pastaj. Edhe un pse kam respekt. Po jo pra tani. Edhe un pse jo pra. Të ruaj me ti, njerëz që jemi në televizion, po, që kemi respekt ore, për. Ore ti po, ore ti po tallesh me ne. Kam, ti po vjen vërtet kot dhe po tallesh me ne më burr. Ore po tallesh, nuk je pasi përgjigje. Ti po thua zotri vetëm kalendar enciklopedik. Datën ka kështu në orën 4 të mëngjesit kjo në 3 ditë. Po zot Marleti unë çfarë them? Po ti do të Po ti do të pyesë do marrësh për gjithë. Ti nuk mund të gënjesh. Ne komenton unë s'po bëj asnjë gënjesh. Je vetë burr, si mund të gënjesh më? Ju dhe mos e thuj më po gënjen se nuk po gënjej dhe unë nuk gënjej kurrë. Do të lutem të rishim brapsh. Po kështu vonë të gjithë në gjithë botën. Po dakor pra. Ku ka njerëz që të gënjej unë? Po dakor pra, edhe ti gënjej nga mëngjesi dark, unë s'po ta them. Po çfarë gënjej? Po patjetër. Më thuaj një gjë. Ti deformove mua fjalët që thash tonë nisi emisioni tani. Ore ti të s'kam protokoll zotri. Jo s'tash s'kam protokoll. Ka dhënë dorëçën kryetari i Partisë Demokratike dhe ti nuk e ket protokolluar. Vazhdon dhe gënjej. Ti nuk ke një proces verbal mbledhje. Asnjëkund, asnjëgjë. Mbarove. Ç'ka asgjë? Mbarove se këtë. Urdhëro zotri, fol. Ke thënë 20 herë. Po thuaj ç'a duhet. Vazhdo kalendar. Vazhdo kalendarin e kompetit. Ke gabim. Vazhdo më ç'a duhet. Pra, po i shpjegoja fik dritën e celularit, të është ndjek, të është ndezur ndërkohë, ose ajo është bateri. Po më tani. Po e mbushim prap, po pra. Po i shpjegoja Antonit që jam konsultuar për të caktuar datën e këshillit kombëtar. Në momentin që zonja Tabaku më ka shprehur vullnetin e saj që nuk dëshiron ta marrë përsipër këtë përgjegjësi, atëherë në atë moment i vetmi nën kryetar i mbetur në detyrë dhe që automatikisht drejton partinë se prandaj janë nën kryetar për të zëvendësuar kryetarin. Nuk e vendos. Është Zoti Ali Bejaj.
Edhe nëse do mblidhe Këshilli Kombëtar, po jo dhe nëse do, është detyruese. Jo, nuk është detyruese. Detyruese është ku janë dy nën kryetar, do zgjidhin njërin prej tyre, që mos zihen dy nën mbledh Këshillin Kombëtar. Që mos zihen, pra, që mos zihen dy nën kryetarët kush është drejtuesi i partisë. Ky është qëllimi i dispozitës. Ta, nëse ka një nën kryetar në detyrë, ajo automatikisht është kjo. Si zëvendës i kryetarit është drejtuesi i partisë. Nuk e lënë në tagën e sekretarit për diçka. Kam caktuar unë. Ashtu siç nuk e lënë në tagën e kryetarit të Këshillit Kombëtar. Një sekondë. Nuk kam caktuar unë. Nuk e lë në tagrin e Këshillit të Kryetarit. Kam pasqyruar një realitet që ndodhej në parti. Pasqyrimi është çështje private e jotja, nuk është çështje institucionale. Jo, është çështje institucionale. Çështja institucionale përcaktohet në statut. Çështje institucionale. Dhe nuk ja lë Edi Palokës kryetar të Këshillit Kombëtar ta mbledhë Këshillin. Si ishte Edi Paloka kryetar të Këshillit në atë kohë? Po, më the ftyra Edi Palokën të kryetar. Jo, si ishte kryetari i Këshillit zoti Edi Paloka ka qenë zojar ta sakt. Po s'ka rënë. A nuk e lë në dorë të? Atë e lë në dorë të sekretarit përgjithshëm të mbledhë Këshillin Kombëtar. Dhe nuk thot sekretari përgjithshëm shikon një situatën, pastaj vendos. Po mbledh Këshillin Kombëtar dhe Këshilli Kombëtar vendos. Sekretari përgjithshëm s'ka asnjë kompetencë tjetër për është kësaj, të mbledh Këshillin Kombëtar. As të takojë në kryetarët, as të pyesë në kryetarët. Jo, kompetencë të takojë në kryetarët. Tu statuti juaj. Po pra, statuti juaj. Sipas statutit. Sa për autorizimin, autorizimi ka vlerë deri në momentin që zgjat funksioni, është si prokura. Jo. Në çdo zyrë, po jo. Prandaj thua një celibat bashkë juve sot. Parimi, jo. Dhe ai ka vlerë sepse nuk është se ka funksion. Të dalim aty të zotit celibat. Ka mbaruar me funksionin. Së pari pra juve, një sekondë mbarojë logjikë dhe pastaj më kundërshto. Okay. Pra juve me një autorizim dhe me një akt personal që keni bërë. Juve, një autorizim të zotit bashkë dhe një aktin tuaj personal që keni mbruar një kryetar, keni bllokuar një proces të Partisë Demokratike për të mos regjistruar sot zgjedhje. Jo, s'është. Partia Demokratike sot nuk regjistrua zgjedhje me dy akte personale të paligjshme. Një e ka bërë Ruzim Basha, një e keni bërë ju. S'është vërtet. Së pari, ky sa po thatë është tërësisht e pavërtet. Kjo është ja e qartë si dritë e diellit. Tërësisht e pavërtet. Zoti Ali Bej nuk ka firmosur. Statuti thotë mungesa e gjatë ka të drejtë të zotë Ali kryetari. Zoti Ali Bej. Nuk ka asnjë rast tjetër kryetari zor autorizim. Ja, do ta mbaj. Autorizimi nuk ka vlerë dhe e dyta është juve keni zvendosur Këshillin Kombëtar që nuk ka lejo statuti. Po. Kështu që kjo është gjithë e palishme. Kjo palishmëri mund ndërtohet vetëm me mbështetjen e Edi Ramës. Okej. Kjo s'ka asnjë lidhje me çështjen që shqyrtohet në KQZ. Kjo nuk ka asnjë lidhje me çështjen e regjistrimit të Partisë Demokratike. Nëse edhe po ta kisha mbledhur unë Këshillin Kombëtar, edhe ta interpretoja dispozitën ashtu siç e interpretoni ju, ndërkohë që interpretues është ai që e zbaton dhe e interpretoi unë. Po pra unë kam interpretuar ashtu siç po ta shpjegoj. Që Këshilli Kombëtar patjetër që ka interpretim, ligji interpretohet. Dhe si jurist të garantoj që ti ta lexoj statutin më mirë se sa ty. Edhe kush është qëllimi i asaj dispozite? E pra unë jam organi sekretari i përgjithshëm. Sekretari më gjithë nuk do të parti për jo, për statutet jo, dhe për mandatet dhe për çfarë jo, është jo, kemi asgjë. Pra ti bën debatin, ti bën debatin me statutin, ti ke kompetencë. Zbatoj statutin, organi që zbaton ligjin dhe statutin bën edhe interpretimin. Statuti kur ka vënë për interpretim. Patjetër pra. Ktu s'ka vënë për interpretim. Unë mendoj që sekretari përgjithshëm në Këshillin Kombëtar. Ky është vlerësimi jot. Si gazetar, vlerësimi im si sekretari i përgjithshëm. Si detyrimin tënd e interpreton ti? Si sekretari i përgjithshëm. Interpreton kushtetutën? I Partisë Demokratike. I Partisë Demokratike, patjetër, prandaj ka gjykat kushtetuese. Jo, mos zotëri si çfarë. Prandaj ka gjykat. Është qartë. Prandaj ka gjykat kushtetuese. Jo, ka përgjithë pa qarta. Pra ku vendi interpreton kushtetutën? Ka detyrime. Bën interpretim gabuar. Shkon qarta, nuk ka nevojë çfarë interpretosh ti. Pra unë kshu e lexoj të qartë. Të qartë lexoj kështu siç them unë. Unë dal tani. Ti e lexon ndryshe, unë nuk të kundërshtoj. Je në të drejtën tënde. Fal. Por unë të fyej ti publikisht tani. Mos më ndërpre. Dhe do më lejosh të mua. Fyerje sepse unë interpretoj ndryshe ligjin. Te dy të pa, te dy të pavërteta. Unë të pavërteta? Po, e pavërteta parë është që pikërisht ai autorizimi i Lulzim Bashës po lë partinë pa regjistruar në zgjedhje. Jo, ta shpjegoj pra, ai the. Kjo është jo se ka thënë pra te Celi Bashë. Kjo është e pavërtetë. Çfarë ka kërkuar Celi Bashë sot? Celi Bashë sot ka kërkuar që Zoti Basha në cilësinë sipas ti të kryetarit të partisë të firmos një deklarat solemne që s'ka lidhe me këta autorizimin, është një dokument, pra, letër bakalli që ne bëjmë se kur marrim përsi për angazhimet, pra Edi Rama, se ka një problem të të alibej, a dy grube, a të që firmos alibej, se se janë alibej, merë përsi për, merë përsi për, merë përsi për, jo, a i gjukon, si pas interpretimit që unë lexova që është tërësisht i gabuar dhe në shkeljet ligjit, që kjo është një deklaratë që nënshkruan vetëm kryetari i partisë. Po. Gjë që nuk është kështu, si pas ligjit paktën. Pra, të gjithë e interpretojnë pra keq ligjin përveç tyre. Po nuk ka lidhje, jo më se kush janë këto të gjithë, më Celibashi ka dalë. Celibashi është kryetari, është komisioni. Po dakord, më ka kas, ka gjykatë.
Po pra, ne se di bashkë me statutin. Dali me që dalin që ti vetëm ju keni drejt që nuk po keni. Po më un thashë edhe për vendimin e kas pastaj edhe un thashë edhe për vendimin e Zhukrit që është kundërshtim me ligjin. Ti the vendimi i Zhukrit është përputhje me ligjin. Po gjykata apeli ti, po marr dikë tjetër. Jo, po flasim bashkë. Po ju pra. Se marr përsipër të them se është vendimi i Zhukrit. Dhe gjykata apeli tha vendimi i Zhukrit është i palishëm. Un marr përsipër të them. Ja që doni ajo që thash unë. Ne kuptoj vetë. Dhe ti je i sigurt që dhe në këtë rast. Ne garantojmë solemne ta ribejt. Ta ka pranuar. Po. Ka thën duhet integrar sot solemne atë njeriu që është regjistruar në gjykatë. Pra, s'ka lidhje as. Dhe prokurën tonë nuk e njohë prokurën e atij. Pra, s'ka lidhje as me autorin. As prokurën e Lulit e ka njohë. As me autorizimin tonë se ka njohë. As me vendimin, sepse as vendimin tonë personal se ka njohë. Po s'ka lidhje me vendimin, nuk ka shkuar zoti. Zoti Ali Beaj enton, nuk ka shkuar në KQZ si kryetar i komanduar i Partisë Demokratike. Ka shkuar në KQZ kërkesa për regjistrim dhe gjithë dokumentacioni përkatës nga sekretari ligjor, nga sekretari ligjor i Partisë Demokratike pranë KQZ-s, pra ai e ka bërë kërkesën për regjistrim, nuk e ka bërë zoti Ali Beaj kërkesën për regjistrim. Kërkesa dhe gjithë dokumentacioni është dorëzuar nga sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, zoti i autorizuar nga zoti Basha, i autorizuar nga zoti. Deklaratën solemne që është detyruese e kryetarit e ka bërë zoti Ali Beaj, të po themun. Nuk është detyruese. Mos të merrem me lojra fjalë. Po pra, dakor pra. Po, deklaratën ka bërë zoti Ali, atë deklaratën ka lidhje pra as me autorizimin kjo gjëja, as me vendimin tim që sipas teje është në kundërshtim me statutin. Pra nuk kanë lidhje të dyja. Situata është e akredituar atje. Situata vjet, nuk ka që par vjet. Situata ligjore në cilën është Partia Demokratike, se të nuk më lat në fillim dhe pastaj bëni teatr, edhe sikur, po, edhe se ne jemi të interesuar në teatr, dëgjoni një sekond. Kina po na kthjellon. Më dëgjoni një sekond. Ne duam teatr dhe ti po na kthjellon. Po patjetër mos e ti bën shikueshmërinë, ne do të bësh edhe teatr edhe tretë. Po ne të kishim thirrur përpara, të kishim shpëtuar më. Por, po patjetër. Jo, jo. Po ta bëj unë teatr. Po ne ku kemi qenë ne? E bën ti. Po ti po na ndriçon. Edhe sikur të kishim zgjedhur një kryetar të ri, enton të lutem dëgjoj se vetëm ti e duhem dëgjoj. Vetëm ti dëgjoj. Edhe sikur të, edhe sikur kur, po patjetër, edhe sikur të kishim zgjedhur një kryetar të ri të Partisë Demokratike, sot që flasim nuk do ishte i regjistruar dot në gjykatë. Pse? Sepse çështja dhe dosja e partisë politike, Partisë Demokratike të Shqipërisë, ka qenë, duhet të jetë akoma se di nëse është zbardhë vendimi, ka qenë në gjykatën e apelit. Një parti, një sekond, një parti politike, është shuar nga një njeri që nuk e ka pagrin të qojë, një parti, e thua ti këtë gjykatë të ndryshe, është shuar nga Greta Limbej, që e kemruar ti personalisht, gjykatë të ndryshe, po gjykata dihet se do thotë ndryshe, gjykata për se vetëm Zhukri. Ora gjykata për të përzgjedhur pa opozit. Zhukri Rama për të përzgjedhur pa opozit bën çdo gjë. Zhukri është po çfarë Zhukri mo? Po përmend emra, po përmend emra. Po jo pra, sa ai është një gjyqtar, mos e thuaj atë munges. Jo, jo s'po e thuaj. Se nuk kam pse e thuaj munges. S'po e thuaj, po ti s'mund më thuash mua. Ai është këtu dhe zbrodo. Zhukri. Mos të ngjeri mirë. Zhukri. Ti shoferi, shoferi me qenë se dolet e ja, fillova ta thyesh tani. Shoferi i lindjes demokratike. Ai mori sa liberi. E bëri gjyqtar. Për shkak sepse e kishte mik familje, sepse bashortja vet ishte sekretare personale e Sali Berishës, është drejtësia e kulluar në këtë vend, ndërsa tre magistrat të gjykatës apelit, nga magistratët më të mirë, dhe fiksoj tu, gjo këtë të që po them unë, nga magistratët më të mirë që ka Republika e Shqipërisë, janë tre gjyqtarë që kanë dhënë vendimin për Partinë Demokratike. Janë tre gjyqtarë me integritet, profesionist, që kanë bërë 7 vite shkollë, jo 6 muaj plepa. Prandaj vajti ambasadën amerikane jo 6, të Shqipërisë. Jo, prandaj ambasada që ambasada ka besim tek vetë aty. Ambasada para një ska që para vendimit. E para ska që në ambasadë. E para ska që në ambasadë. Si ishte ambasada? As të se pam ne. Ata ta shpjegoj. Se ju dëgjoni një gënjeshtër. Na shpjegoj. Ne jemi ne pa të tan. Na ndryshoj sa të mundesh valla. Se na kishe munguar. Përfaqësuesit që kanë qenë në seancë gjysore janë përfaqësues të misionit OPDAT. Po pra, që kanë për detyrë
të monitorojnë sistemin e drejtësisë në Republikën e Shqipërisë. Kan marr pjesë, se ju bëni se kur ndolli kjo projekt. Pse vjen mbledhë tjera apo? Kan marr gjyqi, po jam pasur mund. Kan qenë se gjyqi i Sajmir Tahiri. Po po, dim tonë. Patjetër, për të dënuar. Po pra, dim. Ose për të dhënë ju vendimin. Po pra, në çdo gjyq. Do shkoj edhe gjyqi Albin Ahmetit. Në çdo gjyq. Në bashkuara ta Amerikës. Çdo gjyq ka interes publik. Jo mori ose. Për fajsusin, apo që kanë ndjeshmëri. Do i dimne. Apo që kanë ndjeshmëri të lartë. Tani ata gjyqtarët me aq integritet, nuk ishte besim opdati që mos shkojnë. Ata shkojnë Martin e kemi ta mbarojnë bakterinë. Ata shkojnë për të ndjekur seanca gjyqësore dhe përpara çfarë thot njëri për fajsues. Megjithatë unë nuk po gjykoj. Çfarë thot për fajsuesin tjetër dhe si është vlerësimi? Jo ti gjykon. Jo, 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 fare. Se ti te gjykatën e dinim nëse do e bënte apelin. Nga e dieti? E di unë, e di pse. Nga e dieti? Sepse është kryeneni i Partisë Demokratike. Çfarë thot ai? Që ai është tagrin e Angela Libret, por ai po den në çdo gjë. Së është e vërtet. Po është e qartë. Po s'është e vërtet. Edhe pse do kushdo statutin e gjykatës. Statuti i gjyqtarit. Dhe vëzdo gjykatë. Ti si gjyqtar. Gjykata ti referohet kur merr vendime. Po ti si gjyqtar. Po gjykata të rriqet. Dhe thon pastaj dhe thon do e marr vendimin në fund. Do me thënë nësi të rrgjë gjyqtari të shojë golin të vari dhe të thotë do jap vendimin fund është gol apo s'është gol. Po gjyqata nuk do të bëjë. Po kë marrë për budalla ata. Gjyqata. To janë budallliqe. Po pra se Zhukri është nona e drejtësisë shqiptare. Kushtaj që Zhukri. Po se ti këtë po thua pra. Zhukri po thua ti. Unë marrë me gjyqtarë për veshëm. Unë marrë me vendimin me akte. Është ylli i drejtësisë shqiptare. Unë nuk i bëj. Tre magistrat. Unë nuk i bëj presion në Republikën. Siç e ke bërë ti. Dhe siç po i bën ti. Unë presion. Po, se Zhukrit e ka bërë presion edhe para se të marrë vendimin. Absolutisht është e vërtetë. E ka thënë do ta shohë ku do përfundoj. Absolutisht. Ti e ke thënë, e ke thënë news të katra dhe sot do të bëj. Ta them unë çfarë kam thënë. Tani prapo e shan dhe tani prapo merr personalisht. Po më thonë me emrin gjyqtarës, nuk mund të bëj kan emrin. Unë di që ata gjyqtar, ajo Zhukri, që thonë në mënyrë të turpshme, i drejtësisë së tagrin e këtij njeriu për të bërë çështje, do ta them kur mbaroj kur marr vendimin. Nuk ka, kjo nuk ka lidhje me PD. Kjo nuk ka as jurist plepash. Kjo nuk ka as jo jurist që ta bëj atë. Do të çojmë ty gjyqtar dhe merrti një vendim. Unë s'ka nevojë të bëj gjyqtar. Unë gjyqtar ata. Unë si gazetar e kuptoj sa trash është ajo. Do respektojmë vendimin e gjykatës. Po pra. Do vendimi trash. Po pra, ti respektojmë vendimin që të pëlqen, pra vendimin e Zhukrit. Unë kupton ti, ja ti plus pak. A e kupton ti vendimin që të pëlqen të bëj gol nga më me integritet të vend. Të thuash do shoh varin, dhe pasi shohësh varin në gjyqtar do thot në fund derisa do them a ishte gol apo s'ishte gol. Jo, jo. Është një dëgjim. Jo, jo. Fare. Të mos e jap ti vendimin po në fund. Jo, jo. Tani më thini se ajo ishte një kërkesë para prake. Është një dëgjim. Po s'është një dëgjim. Jo, jo. Jo, do bësh gazetarin apo do bësh juristin tani? Nuk të lë. Do bësh gazetarin apo do bësh juristin? Enton. Një gjë atëherë. Jo, juridik nuk jam. Një gjë të madhe kuptova. Gjë minimale ide. Atëherë. Ligjin e lexuar statutin tuaj e lexoj. Gjëja minimale. Ka gjëra elementare. Gjëja minimale. Po shpjegoj duke statutin e SBA. Që kur një kërkesë para prake ka lidhje me thelbin e ankimit, shqyrtohen të dyja në përfundim të shqyrtimit të ankimit. Dhe sigurisht që gjykata mbi atë kërkesë para prake, po ka gjykuar gjykat. Pa ti them mos e regjistro ti partin tënde. Unë se kam tagrin. Se se ka tagrin. Ose kam ose çfarë rrezon ti? Kë pa Partinë Demokratike të Shqipërisë. Po kush e ka zgjedhur? Si ka rrezuar? Është nuk kryetari i partisë, më ka autorizime për kasë. Kush e ka zgjedhur për ta përfaqësuar? Po pse mua kush? Çfarë ka dorëzuar atje? Mua kush? E ke zgjedhur ti personalisht? Mua kush më zgjedh? E bër ti, ke shkëruar statutin ti dhe ai me atë tagër që shkëre ti statutin, ka shkuar atje. Qetëso. Si kryetar, nuk ka shkuar si kryetari komanduar atje more. Nuk shqetësoj unë. Nuk ka shkuar si kryetari komanduar. Po si ka shkuar atje? Unë dhe zoti Ali Beaj kemi ndjekur gjyqjet e Partisë Demokratike që nga koha ku jemi në detyrat. Je sigurt që s'ka shkuar si kryetar? Se ka deklaruar vetë si kryetar në detyrë për jo, e ka deklaruar sa po ka dëshuar në kryetar në detyrë. Je sigur për të? I super i sigurt. Do ta shohim, ja ta gjej unë tani. Merr shqyrtimin. Ja ta gjej unë tani. Po ta gjej pastaj. Merr shqyrtimin. Ja ta gjej unë tani. Merr shqyrtimin e dosjes për Kace dhe do të shikosh që zoti Ali Beaj në atë gjykim nuk ka qenë si kryetar i komanduar i Partisë Demokratike. Po çfarë ka qenë? Si autorizuar nga Rrezim Basha para se të bëjë drejtë? Ka qenë si nën kryetar i Partisë Demokratike. Si nën kryetar, mos e ky përdor si nën kryetar kur duhet, si kryetar kur duhet. Për gjegjës, me autorizimin e kujt? Për gjegjës, për gjegjës. Me autorizimin e kujt? Për të ndjekur të jurikimit të statutit të partisë, të gjitha çështjet gjyqësore apo ligjore që ka Partia Demokratike. Pretendimi që është ngritur, një sekond, pretendimi që është ngritur, që nuk do të duhet legjitimoheshin se nuk ishim pal, është një pretendim i gënjeshtër, se me këto janë hemuar, janë hemuar qytetarët. Pra atë sfor të ngatarrosh
Falë. Një sekond. Të ngatarrosh. Shpjegoj një gjë që nuk u tha. Të ngatarrosh, po jo, duhet unë bëj edhe sjellim për shtetar. Të ngatarrosh palën me përfaqësimin janë dy gjëra të ndryshme. Palë në atë gjykim ka qenë Partia Demokratike e Shqipërisë. Atu s'kishte, nuk ishte gjykim që palë, nuk ishte pa dikë që palë. Ai ishte një proces administrativ. Ishte proces administrativ, nuk ka palë. Kërkues në atë gjykim. Ah, kërkues po, pa jo palë. Po kërkuesi është palë. Po nuk është palë kërkuesi, gjithsesi. Okej, dakord. Okej. Lem ashtu. Është kërkues për regjistrimin e një akti administrativ partisë. Nuk ka gjykim. Kërkues. Ta futim Martin. Kërkues. Martin kërkues ta mbaroj dhe të jetë shumë e rëndësishme. Të lutem ta mbaroj. Kërkues në atë proces është Partia Demokratike e Shqipërisë. Se kush ka të drejtën ta përfaqësoj Partinë Demokratike, ishte thelbi i konflikti gjysor që ne kishim. Por PAL ishte vetëm një, kërkues ishte vetëm një, Partia Demokratike e Shqipërisë. Dhe... Kush e përfaqëson Partinë Demokratike më intereson. Unë kam fletësirë tu, që i ka shkuar dhe Zotit Berisha që më ka ardhur dhe mua. Dakor, dakor. PAL, jo në apel, kërkuse, jo në apel, jo në dy pika, Partia Demokratike... Jo në apel, mos e në rregullua të apelin. Në apel, në apel. E rregulluat apelin juve. Si e rregulluat? Ndërhyri qeveria dhe e rregullua apelin. Ne po flasim për aktin fillestar. Te Zhukri nuk ndërhyri qeveria. Mërtiri? Te Zhukri nuk ndërhyri. Ju lutem. Mërtiri? Ma shpjegoj ti se si njefta. Si ndërhyri ta apelin? Ti njefta, unë si mirë, si mund ta bësh? Ti njeft gjithë. Si ndërhyri? Si ndërhyri? Jo, s'po ti ndërhyri. Si ndërhyri? Ja po ta them unë prap. Ja po ta them unë prap. Po, ma thuaj. Sepse akti që ka bër, po. Komisioni i themelimit mbas kuvendit ka çuar dokumenta për të regjistruar. Gjykatësi, kushdo qoftë, i regjistroi. Në qoftë se ju keni probleme me këtë proces regjistrimi, duhet vini të bëni një padinë në gjykatën civile. Jo. Po patjetër. Se, ja ta shpjegoj pse. Jo, po, një minutë. Ta shpjegoj pra, sepse nuk janë gjëra çu siç e thuti. A nuk janë, po. Gjatë shqyrtimit vendimit në shkallën e parë, nga zoti. S'ka shkrim vendim, ai ka parë, ka gjetë dokumenta. Po një moment ne ka regjistruar. Po nuk është gjykim. Pra hiqe fjalën e gjykimit. Ai është një kërkesë për të regjistruar dokumenta partiake. Një vetëm partia regjistron gjykata tek regjistri i partisë. Pra nuk është gjykim. Po mirë, okay. Vlerësim, po jo gjykim, po nëse gjithsesi. Po është gjykim. Okay. Sipas ligjit është gjykim. Okay. Dhe në momentin, jo ta mbaroj tani se s'mund të thuajmë. Ta futim bisedën tjetër se ka një orë sa. Edhe dy fjali, edhe mbarova. Në atë gjykim, pra gjatë shqyrtimit të kërkesës së Zotit Berisha, është paraqitur një kërkesë nga ana jonë, që ne të ishim palë në... Kush jeni ju ana juaj? Nga Zoti Alibeja e ke fjalë. Përfaqësues të Partisë Demokratike. Me kush pra? Nga Lulzim Basha, në atë kohë ishte kryetar. Atëherë ka bërë një kërkesë për? Po. Ishte kryetar i Partisë Demokratike. Po. Zoti Lulzim Basha ka bërë një kërkesë. Jo një, po dy. Po pa pak regjistë për mund. Jo një, po dy kërkesa për të përfshirë në atë proces dhe kemi njoftuar që zotrinë që janë paraqitur nuk përfaqësojnë Partinë Demokratike. Dhe sipas kodit procedurës civile, pra sipas ligjit, gjyqtari ku ka dy palë që bëjnë kërkesa për të njëjtën çështje, fakti është i detyruar të pushojë gjykimin, sepse ka konflikt. Pra nga një gjykim me kërkues, nëse dikush tjetër gjatë shqyrtimit të saj kërkese ngre një pretendim mbi atë çështje civile, mbi atë regjistrimin e dokumenti partial. O, në rritan do mërë, edhe këtu tani do këmbullësh. Pyet çdo jurist që ti i beson. Ne kemi folur, kemi janë një vit të flasim. Ai është një gjykim që bëhet me kërkues me një palë, ka patur një pretendim, ka patur një pretendim nga një palë tjetër, në momentin ku gjatë shqyrtimit të saj kërkese, thot ligji, në momentin e shqyrtimit të saj kërkese, ku ka pretendim një i tretë, gjyqtari është i detyruar ta pushoj çështjen dhe të orientoj palët për ta çuar çështjen në gjykim në themel me palë kundërshtare. Duke vajtur ke gjykata tjetër. Është kundërshtuar në gjykatë. Ke gjykata tjetër në themel. Është kundërshtuar. Ta akuzoni për falsifikim, për vendim të paligjshëm, ju lutem. Është kundërshtuar në gjykatën e apelit pikërisht mos zbatimi i këtij detyrimi ligjor nga ana e gjyqtarit Zhukri. Si si e kemi parë? Si ishte përgjigja se lëm pa fund. Kemi bërë dy kërkesa, i ka marrë kërkesa tona. Ai kjo qytet do ta gjej. I kanë çuar. Kjo është deklarata që ka bërë KGZ Zoti Alibej. Ai është angazhimi solemn, deklarata angazhimi solemn. Po, po. Dhe në fund shkruhet kryetari i partisë me autorizim. Po. Nuk është kryetari i partisë në detyrë. Është kryetari i partisë me autorizim. Lexon një herë kokën, pastaj del te fundi. Po është absolutisht po. Zoti Alibeja e ka nënshkruar sipas autorizimit politike pra. Jo, në fillim, të lutem. Po pra, Partia Demokratike e Shqipërisë Tiranë. Po.
Si pas autorizimit datës 18, po, ka në shkruar zotë Ali Bebër. Far thati ju zotëri, këtë thashe e i ka autorizuar Ali Bebër kryetar, më the nuk është angazhim, nuk është autorizim për kryetar, por është për të njëkur procese ligjore. Po për kryetar, më. Kryetar partia për me autorizim, thotë, e ka autorizuar në KQZ. Po pra, po që? Nuk ka firmosur kryetari partis, ka firmosur me autorizim, një person i autorizuar. Me çfarë autorizimi me autorizimin e datës 18 me atë që është publikuar. Po pra më the që nuk është autorizim për kryetar partie ai. Për të ushtruar funksionet e partisë. Është për të ndjekur në rrugë ligjore partinë. Jo, s'tash këto. Shumë po se se këtu, mund xhirem se tha këtu. Po le të çatin xhirem tani se këtu. Se do të ndjeki çështje ligjore të partisë të pranonë. Po pra çështje ligjore me zgjedhje. Ai nuk do të pranojë kash, po nuk ka thënë këtu i autorizuar për çështje ligjore ose nën kryetari apo. Po si? Si ka thënë? Po na sabotoi me mikrofonin. Që ta dish domethën ku shkruhet një urdhër me delegimin ton se kshu është tani do të më hyj këtu detajeve. Neritani që ka eksperiencë teknike, nuk ka rëndësi. Administrative e di, shkruhet ministri në mungesë të me porosi mërtiri, me bardi që është zëvët ministri. Ata futin mërtiri në bërë. Shkëshu, kërë e ka funksionin, po nuk e ushtron dot. Kërë e ka funksionin, po nuk e ushtron dot. Kërë e zoti Basha ka funksionin. Në qëfar do loj rasti? Në qëfar do loj rasti? Në qëfar do loj rasti? Nuk le pasardës kërë e dorejnë që rrë. Ministri e autorizon. Kërë e ka autorizuar zoti Basha? Zoti Bardi. Në thej që nuk e ka autorizuar në kërëta. Të nënshkruaj deklaratën në emër dhe për llogaritë kryetarit partisë. Kujt kryetari partisë? Kujt kryetari partisë? Kujt kryetari partisë? Kush është kryetari partisë sot? Për refuzimin, për martesën. Po kush është kryetari partisë sot ti ke marrë vendimin? Kush është kryetari partisë? Dakor, ja ku e ke. Në emër të kujt? Ja ku e ke. Ato ka bër, ato ka bër. Që nuk e ka autorizuar për to. Ato e ka autorizuar për çështje ligjore, jo për të për përmbushur pjesa ligjore. Si? Mërtiri. Po pa tjetër që përfaqëson kryetarin, se këtë përfaqëson. Edhe sekretari i ligjor përfaqëson kryetarin. Po pa tjetër më. Ka vetëm një sqarim, për në lidhje me autorizimin. Duhet të them këtë gjë. Autorizimi ka kuptim kur ti delegon kompetencat e tua, kur ti e mban funksionin, po nuk për arsye të caktuar nuk ushtron dot. Në momentin që ti jep dorëheqjen, e ka rregulluar statusi partisë çan dot kur jep dorëheqjen. Pra ti nuk, sepse çan dot. I bie që sot Partia Demokratike, zoti Basha ka dhënë dorëheqjen, po ai ka parashikuar që në këtë zgjedhje do jetë po ai, por përmes diku tjetër. Ka marr masa. Tani të lutem shumë, jo. Ka marr masa që mos pengoj funksionimi normal në i Partisë Demokratike. Kjo që thua ti është gjuhë, ishte shumë i qetësuar. Kjo që thua ti është gjuhë burokratike. Jo. Kjo efekti real kjo e ka që sot zoti Basha po drejton Partinë Demokratike në zgjedhjet lokale. Jo. Ky është efekti praktik. S'është vërtet. Po si po ta, po në fetën e votimit emri kujt do jetë? Nuk do dalë Partia... nuk do dalë emri zotit Basha. Emri kujt do jetë? Nuk do dalë emri zotit Basha. Emri kujt do jetë pa pyetje? Nuk do dalë emri i zotit Basha. I kujt do jetë? Nuk do dalë emri i zotit Basha. Atë nëse nuk del emri i zotit Basha kam i pyetje. Një sekond, kam i pyetje. Pra ti po më thua mua që në fletën e votimit mund vjet emri dikujt tjetri, po vetëm tek regjistri partive nuk vjet dot emri i zotit Ali Bejaj sepse duhet zgjidhet me një anëtar një vot. Kush të tha? Kush ta? Po s'u zgjidhet me anëtar një vot tu aty? Emri i zotit Ali Bejaj. Po zoti kujt do qoftë? Emri juaj. Emri i Hasan Hyseni. Pra Partia Demokratike, kryetar Hasan Hyseni. Se kush shkruhet në fletë votimit? Po mund edhe mos shkruhet fare apo jo. Po jo, ligji kërkon që fletë votimit të shëvendosur me ligj se si është. Po ku s'ka kryetar? Çfarë ndodh? Çfarë ndodh ku s'ka kryetar? Ma thuaj ti. Po do ta dash shikosh pra ditën e vjetër. Pas regjistrimit. Mund të regjistrohet një, mund të ekzistojë një parti. Kjo është partia e legalitetit ose tre. Pas regjistrimit të Demokratisë. Po vetë ndim të mis. Do të shikosh që emri i zotit Basha nuk do të jetë në fletën e votimit. Okej, tani po të them diçka. Po ti më fare. Në fillim të sapo komisioneri sapo ka thënë, nëse nuk paraqitet zoti Basha në këtë, nuk ka zgjedhje. Nuk futesh. Dakor. Në fillim të ma shpjegoj këtë. Çfarë do bësh? Ma shpjegoj. Okej. Se ti po thuat kundër. Vetëm të mbaroj. Nuk do të jetë emri zotit Basha. Mund të mbaroj këtë gjë. Ore ti nuk po na sjell në zgjedhje, zoti e kupton apo? Ti yllet lutem. Ore mirë. Po mua më shkruajnë 200 aty do vim aty. Njerëz më shkruajnë. Në fillim të emisionit më the. Po sleti më shpjegoj gjë. Në fillim të emisionit the. Si të lësh kohë. Më lë pra tani po vetëm data. Ti ke thënë 800 data deri tani. Po shumë mirë kanë bërë më edhe Antoni data. Në fillim të emisionit sepse njerëz Antoni të nxori firmën e kryetarit që ke zgjedhur ti. Flasim me fakte. Ku flasin Alibeu dhe ku flasin me fakte, njëri ia fut njëri, njëri tregon prallla, do flasësh me data, patjetër, ti referohesh fakteve. Në fillim të emisionit the që ka disa shtylla partia si funksionon dhe si regjistrohet, edhe këto shtylla është kryetari partisë. A do ta lësh të flasë këtu atë futet këtu? Pyetja ime është, pyetja ime është kjo gjë. Nerta nuk të thash këtë pra tani. Ne pra në regjistrohet një parti politike të konsiderohet e lishtë regjistruar. Vetëm marrë pjesën zgjedhje. Në regjistrin jo, në regjistrin e partive duhet të ketë kryetar. Duhet të ketë katër do katër element kërkon ligji. Kryetar, një katër është kryetari. Njëri prej tyre është kryetari i partisë. Gjithashtu. E para, e dyta është ne kemi ligjin që në fletën e votimit shënohet emri i partisë dhe emri i kryetarit. Po. Dhe ju po më thoni tani që nuk do jetë emri i zotit Basha? Po, nuk do jetë. Po emri kujt do jetë?
Këto do ta shikonin ditët në vijim, por nuk do të jetë emri i Zotit Basha. Ka zgjidhje ligjore mbi këtë çështje. Dhe ne do të ushtrojmë të gjitha përgjegjësitë për të gjetur zgjidhje ligjore, jo për këto që po pyet Neritani, për emrin e fitas. Kasin e ka bim Bashi dhe ajo jepa. Kam të vështirë ta ta kupton. Disa jo një, janë tre zgjidhje ligjore. Vetëm vota u jepa në fund. Ka tre zgjidhje ligjore. Nuk e si mund të shmangë. Do ta marrin vesh. Ky teknikalitet. Ku ndodhi? Se ai u jep gjithë tani dhe u jep dalte vendimi. Po të them me qetësi diçka. Atëherë po them diçka, më ngri diçka, që unë hoqja dhe reklamë. Një person i cili nuk e ka më funksionin, nuk mund ta delegojë këtë funksion. Statusi partisë demokratike rregullon kur okay. kur çfarë do të largohet kryetari i partisë. Pa. Nuk ka nevojë ta bëjmë autorizim zoti Basha në mënyrë personale. Çështja është e thjeshtë që ju mund të thoni çfarë të doni, por vendimi i parë ose propozimi i parë që u bën pasi tha dorëqe zoti Basha ishte që mos zgjidhet kryetari i partisë dhe mbas zgjedhjeve lokale. Si ishte propozimi zoti Basha? Jo, ishte nuk propozimi ti, i dikujt tjetër, po i grupit parlamentar. Por jo zoti Basha, pra propozimi i parë i grupit parlamentar atëherë ka qenë që të mos zgjidhet kryetari i partisë deri pas zgjedhjeve lokale. Pra kemi pas një grup parlamentar i cili ka dashur ta çojë Partinë Demokratike në zgjedhje lokale pa kryetar. Dakor? Kjo gjë mbasi u atakua pak në media, u tërhoq. Kurse autorizimi që sapo ka dalë tani zotit Basha verifikon që ka pasur një dakordsi për këtë gjë, sepse në fund ditës kemi arritur po atje te ky propozim i grupit, që në këtë zgjedhje do iket me nën kryetar, jo, pa kryetar, Partia Demokratike do iket pa kryetar në këtë zgjedhje. Partia kryetare po hyn pas zgjedhjen pa kryetar në zgjedhje, që është një gjë, një përgjegjësi, nuk di çfarë them, por një parti në këto kushte që është pas zgjedhje, në këtë zgjedhje pa kryetar është absurde. Tjetra që më shqetëson mua është kjo gjë. Ju nuk keni asnjë aktivitet. Ka drejtues të partisë, i cili drejton fushatën dhe gjyvemtarin politikë të partisë. Unë nuk e vënë dyshim fare këtë gjë. Për efekt të zbatimit ligjit do përmbushësh për regjistrimin e partisë, do përmbushësh ato kërkesa që kërkon ligji. Sepse siç edhe sot e konfirmoi komisioneri, ne mund të marrim çfarëdo lloj vendimi brenda Partisë Demokratike, por nuk është kërkesë që e kërkuar nga ligji që unë t'i çoj vendim të Këshillit Kombëtar, se po t'ishte ashtu mblidheshi para një jave Këshilli Kombëtar edhe bënte ato procedurën. Nuk kanë si më të kërkoni, pra nuk kërkon. Po të ndihmë atje, do të flas po të flas politikisht. Është vërtetimi në gjykatën e Tiranës. Po të flas politikisht, ju po shkoni në zgjedhje. Ju po shkoni në zgjedhje, megjithëse unë nuk besoj që do merrni pjesë në zgjedhje, po kjo është hipoteza ime e çmendur. Ju po shkoni në zgjedhje pa kryetar. Nuk ka firmosur zoti Basha asgjë. Është kryer sot i qet se nuk do të firmosë asgjë. Po Neritan? Pra ju po shkoni në zgjedhje pa kryetar. Jo, ne po shkojmë me një nën kryetar që dëton partinë. Po, pra, pa kryetar. Tani, e para. Dhe fundi fare pyetja është, si do të zgjidhni kandidatët? Ai ndihet kryetar. Statusi thotë që duhet. Po le mo të ndryhte ky pak tani o zotë. Po se një kapika këtë që mos doja të ndryshoja rrjedhën se ishit në kemi ndryshuar rrjedhën ne në emision. Po, kemi një orë kapital nga Dega në Tiranë. Po, ke lënë pa. Ke lënë datë pa përmendur. Kemi treguar. Ti vetëm ato, vetëm kalendar futbolli nuk the. Po, kemi treguar prallë, e çfarë kemi bërë? Ti një tjetër kështu nga prizëm tjetër. Unë shoh filloi mungesë koherence brenda grupit tuaj parlamentar. Domethënë juve themi jeni grupi që identifikoheni si grupi që nuk i nështrohet zoti Berisha, pra grupi rival me zoti Berisha, ndërkohë që shoh një lloj priri ose një lloj trembje brenda tek një pjesë e mirë e grupit tuaj parlamentar nga zoti Berisha. Dhe një prej këtyre elementeve më duket edhe kjo, ku diun, fryrja e kësaj që ju i thoni bashkim me grupin tjetër. Qoftë me kërkesat që bëni për të marrë kandidatët e primareve, qoftë me faktin që duhet të hymë në bashkuar në zgjedhje. Pyetja ime është si do hyni ju të bashkuar në zgjedhje kur ajo pjesa tjetër nuk ka lënë gjë pa ju thënë. Ajo ju ka akuzuar se ju jeni të shitur tek zoti Rama, se ju keni afera korruptive me zotin Rama, se ju keni bërë pazar në kurrizë të kombit, keni marrë para ruse, ku dëgjon gjitha këto. Tani çka kuptimi ka ky lloj bashkimi? Një çfarë vlere morale ka tek votuesi ky lloj bashkimi? Çfarë lloj efekti elektoral sill ky lloj bashkimi? E para dhe dyta, a nuk sjell ky lloj bashkimi lloj përplasje të brendshme sepse shumë njerëz ju kanë mbështetur, sot thonë ore, këta po bëjnë pazar me palën që ne na kanë sulmuar, domethënë. A nuk krijon kjo, themi, demotivim tek pala që ju mbështet kur ju shohin që ju jeni gati të ishni në dorë palës tjetër? Së pari, po se ti po gjithë ka konsiderin dezu fikini, ju lutem. Po. Së pari, nuk bëhet fjalë për bashkim mekanik, dhe bashkim duke shkelur ato çështje për cilat ne jemi ndarë me njëri tjetrin. Bëhet fjalë për gjendjen e një formule bashkëpunimi në raport me zgjedhjet lokale të ardhshme. Duhet kemi në konsiderat
që zgjedhjet lokale janë sipas një sistemi që kush kandidat merr një vot më shumë bëhet kryetar bashkie. Dhe secili prej nesh, përfshir edhe mua, e kemi qartë që me dy kandidat të dalë nga kampi opozitar, jo më nga e njëjta parti politike, do të kemi një ndarje të votës në mënyrë të tillë që do të favorizonte kandidatët e kundërshtarit ton politik. Sigur pyetje tjetër bëri. Nëse jo këto më bëri pyetjen, po do kjo një dhe dyta bashkime sepse nuk është vetëm për kandidatët. Te kandidatët është problemi. Pikë parë njëherë unë ta zëm, unë dyshoj që nuk bëhet fjalë për bashkim, po të them, po të shpjegoj atë pyetje më ka bërë, atë po e shpjegoj. Bëhet fjalë për të gjetur një formulë bashkëpunimi mes secilit demokrat në raport me zgjedhjet. Nëse zoti Berisha do të ishte kandidat për në bashkim, po them unë të Tiranës, jo vetëm nuk do ta pranoja, po nuk do t'i ofroja një bashkëpunim të kësaj natyre. Po ju po i thoni... Mirë po, demokratët, pavarësisht se çfarë mendojnë në raport me debatin e brendshëm në partinë demokratike, që të mundin... Pra ti po i thua, që të mund që në raport, po i thua Berind Këlliçit që hajde me mua, dhe me Ali Bejën, se unë kam vullën, unë kam vullën, unë kam vullën, hajde me mua dhe në silantarët. Jo. Antarët të sjell ty. Se di un, diti që jam unë kandidat për kryetar bashkie. Jo, jo, antarët të sjell ty, se ti thua jo, ajo që vullen, un i them, un kam partin thua. Ajo që po i them unë. Dhe ti po i thua, hajde. Ajo, jo, s'po i them di fare askund, tri aty ku është, pasim problem. Po kujt po i bën thirrje ti? Ja pra ta shpjegoj pra. Të kandidoj në për të dyja. Shpjegoj. Ajo që un po i them zot Kolliçi është Belindi, është i Partisë Demokratike? Po. Atëherë do duhet të jetë kandidat i partisë. I tendi që ke vullën. Po pse më pronari i partisë jam unë? Po jam partinë e kam unë totaj. Kush? Ai që ka antarët. Po mirë, do vazhdojmë tani kush e ka partinë. Partinë e ka ai që ka mundësi të regjistrojë një kandidat. Mirë, ishte të mos e kishte, po partinë e ka ai që ka antarët. Po flet për antarët. Dhe këtë di edhe apo po flet dreqi me të bilin. Po flet për antarët apo kush ka? Antarët janë partia. Apo patjetër. Vullën e ke ti, mbaje, fute këtu, mbaje, pije me lëng, çdo mëngjes. Por antar nuk i ke. E mbarove. Ti Ali Beu dilni vetëm dy veta. Okej. Okay. Unë s'kam parë njëri tjetër. Okej. Okay. Po pra. E po që ti shofësh do duhet të ti ndjekësh aktivitetet dhe ti transmetosh. Të bëjmë antar. Jo, ti transmetosh. Me keni vullën ju. Ti transmetosh. Si ti transmetoj? Unë transmetoj. Aktivitetet zot Ali Beu janë live kudo në gjitha mediat e qeverisë. Gjithë gjithë lexosh gazetën. Ju lexon gazetën Tema. Jo, si janë. Ju reporteri janë. Të gjitha gazetat. Ja, ke të gjitha. Ke çdo fjalë, çdo fjalë, çdo takim. Je keq informuar. Nuk di që gazeta Tema ti api live. Je keq informuar. Jo, jo, japi kudo mediat, japi mediat jo në live. Ke kudo. Meqense ka merat. Që është vetëm zoti Ali Beu ja ftoi të transmetoj në emision. Ai është personi që transmetoi në emision. Katër takimet që ka bërë në Tiranë zoti Ali Beu. Çështja qëndron këtu gjatë kësaj jave. Katër transmetoi. Po ti i ke në sajtin tim. Cili transmetoi? Po pse po ti më di mua emision lajme është? Jo, nuk po bëj transmetim. Unë bëj programin o zotri, të kam thirrur ty. Te ke ngel ti dhe vetëm mos më thuaj data. Po mo. Ajo që un po them është edhe karabina, edhe një grua me emrin karabina. Edhe të shohësh që ka njerëz, do duhet të transmetosh aktivitetet politike. Karabina. Të po po. Ali Beu, po, edhe do të thojmë edhe ty që keni aktivitete dhe nuk transmetoni nga mediat po thua. Po, po. Po ju fshehin mediat këtyre tuaja. Patjetër, po. Po mbulojnë. Po un jam gati të aktivitetoj të çdo njerëz, më bëni publike, patjetër. Ja, publike janë, po. Por unë zonë lajm ti vetëm ti kini. Ti ndaj un tani. Zonë lajm të votuar. Nëse ka ngel vetëm me ngelit Ali Beu. Tani kalojmë te Celibashi. Celibashi, apo ka dhe njerëz në këtë vend që nuk mendojnë si ju? Bardi. Si zoti Berisha, si Edi Rama, po mendojnë që ne nuk mendojmë, ne mendojmë që ti nuk ekziston o zotri. Patjetër, po. Unë mendoj unë, unë mendoj që keni të drejtë të bëni partneri. Ne respektoj mendimin tënd. Po të ekzistosh, bravo ti. Vetëm sekond. Unë respektoj mendimin tënd. Unë jam gjallë dhe ekzistoj. Ne dimë jo kemi diferencën. Jo, biologjikisht mo o zotri. Po edhe politikisht. Biologjikisht o zotri Bardi, edhe politikisht. Ne nuk kemi diferencën se çfarë mendojmë. Ne mund mendojmë njësoj. Ajo që po themi. Ne problemin e kemi me mënyrën, nuk e kemi të menduar. Okay. Mënyrën se si ajo që ti mlidhesh zotrin, a mund të për komisioneri në vendimin e sotëm të komisionerit? Po mbaro. Po të mbarojmë se isha duke përgjigjur Ergysit. Pra pyetje për Ergysit të dërhyrë ti ka një dërhyrë po steleti. Ka një prirje pozitive, as Ergys nuk i përgjigjesh dot. Dhe më vjen keq. Nuk të loti, po stë lë. Ai ka prirje pozitive për ty dhe nuk i përgjigjesh dot. As Ergys nuk i interesuar për përgjigje. Po për çfarë jam interesuar? Ti interesuar ti don tani po se ku po bëhet nami. Unë vërej që ka. Nuk bëhet nami, mo jo. Fup klikime. Ku bëni dot nami ju? Mjaftuar me ne ecim para. Ka ish don ti o vllas, un të kuptoj, nuk ka asnjë. Komisioneri, po do mbaroj përgjigjen. Problemi është një e para,
ai bindi dot njerëz që duke u bashkuar, pra kjo aljanca qelpsira që ka pasur Muznano, pra se kjo është e ngjashme, po jo, më nuk po them që janë demokratët, është logjika, logjika në recitet bëhet aljanca. Po cila çfarë aljancë po bëjnë? Ose sepse ata ju kanë sulmuar, ju kanë thënë dhe nuk ju ka sulmuar. Është politik për nxjerrin atë personale. Po jo, mos po them fare këtë, unë po them ata, unë jam për të ushtruar me përgjegjshmërinë më të lartë. Dakord, fuqinë time në interes të Shqipërisë dhe të demokratëve. Po pra, por nuk ju ka sulmuar vetëm Zoti Berisha, ju kanë sulmuar edhe ndjekësit e tij, ju sulmuan dita ditës njerëz që janë profesion politik. Patjetër që kanë gjuar Zoti Berisha, ka besuar deri dje, më ka shaha Zoti Berisha, më shaha dhe ndjekësit e tij, nuk kam asnjë shqetësim nga kjo lloj gjëja. Unë nuk jam këtu për të nxjerrë natin Zoti Berisha. Duhet të kesh shqetësim sepse kjo gjë ul prestigjin e opozitës në sy të publikut. Nëse ju shaha dhe pastaj bashkoheni, kjo pastaj thonë ta që nga një sojë, ku dallon nga garra. Unë nuk kam shar askënd. Nuk po them që ke shar. Ne nuk kemi përgjigjur retorikës sharse të askujt. Jemi për një vit e gjys të sulmuar me shpifje, me balë e me gjithçka tjetër. Kemi bërë çdo përpjekje për të pasur një bashkim të Partisë Demokratike dhe ndërtimin e një partie që është alternativë qeverisëse dhe është e fortë. Kemi hyrë në një betejë, jo si betejë personale. Unë nuk jam ndarë me Sali Berishën për motive personale. Pra se e kisha inat atë, apo Zoti Berisha më kishte inat mu. Unë jam ndarë me Zotin Berisha, sepse mendoj që sa ko Zoti Berisha është në vendimarrjen e partisë demokratike, partia demokratike nuk vjen në pushtet. Pra beteja që kemi bërë, ka qenë që ta bëjmë për Zotin Berisha, problemi i kësaj është dën fituese. Problemi i kësaj, Zoti Bardhi, problemi është që juve nga thoni që ne jemi fair, nuk po sulmojmë atë. Por nga ana tjetër ju po shkatroni kohezionin tuaj, sepse brenda vetë grupit tuaj parlamentar ka njerëz që pak nga pak shkojnë atje, ca që luajnë me dy porta, ca të tjerë që thonë që jemi këtej, por më shumë ju shajnë juve se sa atë tjetërin atje. Në politikë kjo ekziston. Kjo perceptohet si dobësi dhe nga ky aspekt, a nuk duket që ai tjetri fiton terren pikërisht për shkak se ju s'po ikni. Unë jam për mua duhet i kishit kthyer përgjigjen. Qose ai akuzon për të korruptuar, pra ai duhet të kthejë përgjigjen pa tjetër. Pse ç'a përgjigje të kthejnë? Së pari, pra do të thash strategji gabuar se ti po mbisni terren nga do të përgjigjem. Jo, të thaj, jemi okay. A mos e përgjigjem unë. Do të më flisni ju dhe unë ju dëgjoj. Jo, jo, ne pyesim. Po të mbaroj pra se më ka pyetur. Se ti nuk na sqarove, na fole për Zotin Berisha, pse nuk e, po nuk na the pse nuk e pranon. Po ja pra ti mbaroj. Pse nuk e pranon Zotin Berisha? Do mbaroj me përgjigjen ndaj pyetjes që bëri Ergysi dhe pastaj do përgjigjem çdo pyetje që bën ti. Ti nuk mund të hysh tani në mes të fjalimit që e kuptoj. E kuptoj. Të kapësh një fjali dhe pastaj të deformosh atë për të cilën po flas. E kuptoj, do ta shtysh kohën, domethënë sa do mbaroj emisionin. Nuk shty asnjë kohë. Përgjigjem. Patjetër pra. Unë kam qenë një nga ato njerëz që janë përgjigjur çdo akuzë, shpifje apo balte që është bërë ndaj personit. Nuk e kam personale me ju, e kam për grupin tuaj përgjithësi. Unë po jap shpjegime për vete dhe për grupin. Sikundër dhe grupin. Në tetor kemi marrë një vendim gjithë si grup që duke qenë se ishim 6 apo 7 muaj përpara zgjedhjeve lokale, do duhet ndalim çdo retorik për çarse brenda Partisë Demokratike. Për të krijuar një frymë që i bashkon demokratët rreth një kandidati të vetëm që Partia Demokratike dhe kandidatet saj. Po dështuat të krijojnë këtë. Atëherë pse do mbulim prapë te kjo frymë? Po fitojnë zgjedhjet. S'ka efekt. Ne do bëjmë çdo përpjekje deri në momentin. Koha dhe pastaj të deri në momentin e fundit dhe ne do për të patur një alternativë të unifikuar në zgjedhje, sepse gjykojmë që vetëm kështu mund të fitojmë. Duhet që nuk mundet deri në këtë moment, sepse pala tjetër nuk do të bashkëpunojë. Ata ju quajnë juve të shitur ke Tirana, si mund të bashkëpunojnë ata? Është zgjedhje e tyre. Se kush është i shitur te Rama, se kush është i shitur, se kush është i shitur tek Rama, ashtu thon ata, se kush është i shitur tek Rama, ata të vinë ta bëjnë diskutimin face to face, unë ja përgjigje, ata le të më japin përgjigje, se kush është i shitur te Rama. Po unë nuk kam ndërmend të hyj kësaj retorike në këtë moment, jemi 65 ditë përpara zgjedhjeve. Kush është alternativa më e mirë për PD-n? Një kandidat. Është një kandidat. Sigurisht është një kandidat, po a është mund të bëj kandidat? Ka një kandidat i thotë atë tjetër më bëj kandidat. Kjo i shërben Edi Ramës, ka që ti është gjëja. Dhe nga retorika për të akuzuar tjetrin me baltos, me fy dhe me sha, thjesht dhe vetëm se nuk të vjen të ndjek. Atë që dikush kjo ju dobson. Zoti Bardhi, kjo ju dobson sepse në perceptimin publik kjo rrëzon, cili ndoqë deri sot
kanë ngritur akuza të rreme ndaj cilit do që është ndarë për parime. Nuk e kanë probleme ata për akuzat e rreme, ata do të vazhdojnë dhe nuk do të vazhdojnë. Zoti thashë që ju perceptoni ju si të dobët, ju shfaqeni si. Jo, kryen dije vetëm më të fortë se kur po lëre. Semi fare. Ky më i fortë s'ka qenë ndonjëherë. Semi fare. Se zoti Bardhi nuk e pranon nga e konstatove. Po kush thua ti më? Po ku e djove? Unë jam i fortë thotë. Po nga e djove ti këto? Një tjetër për këto. Më i fortë po si më i fortë. Po si dhe shti, në fakt që bërtet, u lëret, unë po flasë me shumë qëtësi, unë po përpikjem të përpikjem, dhe ti po përpikjesh të mos më përgjigjesh. Kam treguar, jo, unë po i përgjigjem, dhe kur ti përpikjesh, çfarë do lloj gjëje, të tallesh me ne që po të pyesim, jo fare, nuk tallem me njëri fare. Unë jam i detyruar ta ngrej ndoshta te zeri. Po dakord. Po ul fare. Jo, jo, ti se ngrej zorin ndaj meje, ti ngrej zorin se do bësh ato skenën. Dale më këto tani. Po pra, do bësh. Po ju i shkolle Berishës, shkolle madhe shumë kjo. Po te. Po, çfarë mirë ti e ti. Edhe pse se do Berishën. Vazhdo, vazhdo. Ti e dashuron atë. Jo fare. Fshehur azi. Siç keni ilegal edhe partin. Ti e dashuron Saliun. Dakord. Ai shkolle ti. Dakord. Ju kë, po ti edhe ti bëre një sali të voskë. Realisht edhe kjo pjesa ishte e bukur. Ti bëre një sali të voskë këtu. E bukur edhe këtë. Një sali të voskë. Edhe e bukur edhe këtë. Mjeshtër, tani pse nuk e pranon ti Sali Berishën? E kam shpjeguar në këtë studio. Jo, ta dije tani. Konkretisht pse? Nga zgjedhjet së pari sepse nuk mendoj që e sjell Partinë Demokratike në pushtet. Është një alternativë e provuar që 1 milion qytetarë të Republikës Shqipërisë i thanë nuk mund të qeverisësh më. Në një diferencë midis kampit opozitar dhe majorancës asaj kohe që drejtonte zoti Berisha për rreth 400 e ca mijë vota. A e pranon gratë Sali Berishës? E para. E dyta, sepse unë nuk jam në politikë dhe në Partinë Demokratike për të zhvendosur diskursin politik nga diskursi që është krah aleatëve tanë strategjik në një retorik politike që më shumë shajmë Juri Kimin dhe përfaqësuesin e ambasadës së Shtetit Bashkuar në Tiranë se sa shajmë Edi Ramën. Kjo vetëm për faktin e një problemi personal që zoti Berisha e ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ç'mendoni për këtë problem ju? Unë nuk jam është i korruptuar zoti Berisha? Unë nuk jam. Jo, është i korruptuar. Po ta mbaroj fjalim pra tani. A ta mbaroj një gjë. E mora vesh tani tani. Juri Kimi nuk ka dëgjuar ti këtu. Ta mbrosh se ajo s'ka nevojë. Ajo është guvernatore. Të nderuar koleg. Tani vjen të mbrosh guvernatore. Guvernatoria të kanë në urdhër ty. Unë nuk po mbroj askënd. Më bët një pyetje. Pse nuk e mbështet zotin Berisha? Dhe unë po të them një, jam të dyta, kam disa motive, nëse më lejon, nëse më lejon t'i shpjegoj, nëse don vetëm një motiv, ok, po e me një motiv, vazhdo të një pjatë tjetër. Pa tjetër që ja njof. E është i korruptuar? Së pari njërë në ngrata, se ka... Korruptuar në nivellit lartë, thot. Se, do me thënë, unë duhet viktu gjdo tre javë që përsëris të njëtën gjithë. Njëtën pytje ma ka bërë zoti se Amini emisionin tjetër, apo jo, ma ke bërë në rita? Po jo, mos me zi e thua ti këtë. Jo, nuk e them. Do ta thuash. Do ta them. Thuaj. Absolutisht, qoftë se më lejon. Është i korruptuar. E mira është mos përsërisin veten, po meqenëse ju doni të përsërisni veten. E përsëritim. E përsërisim. Kam qejf ta përsërisë se do të them një gjë tjetër pse. Po. Është i korruptuar. Deklarimi publik i Shtetit Bashkuar të Amerikës është që zoti Berisha shpallet non grata sepse individ pranë tij kanë përdorur pushtetin e zotit Berisha për të kryer pasurim të palishëm. Zoti Berisha është shpallur non grata për shkak se ka minuar demokracinë duke ndërhyrë. Po. Thot. Na lexo vetë një deklarata, po patjetër. Mendimin e departamentit. Patjetër. Po. Duke ndërhyrë, duke ndërhyrë. Kur i lexon ti këto thua pse? Duke ndërhyrë. Pse përsërisni? Duke ndërhyrë. Kur i përsërit ti? Në procese. Që e di tani edhe foshnjat. Në procese gjyqësore, po nuk e di se ti the e ka shpallur. Jo, jo, të pyeta për ngradën. Se është i korruptuar. Ai pranon që është i korruptuar. Nuk ka asnjë E pra, këtu po dalë prapë, se këtë i gabim. Thot. Po. E kam gabim unë? Po. Sepse ka ndërhyrë, thot, Departamenti i Shtetit, në procese gjyqësore për të mbrojtur aleatët e ti politik. Pa. Këto çështje që ka ngritur kjo deklarat e sekretarit të shtetit, absolutisht po, unë i besoj, sa ko nuk është provuar me e kundëta. Me që ke njëri u mja fërti Lulzim Bashës... Aktet e sekretarit Amerikan të shtetit i kam besuar... Yllit lutë okay, kanë jam, më bërë një pyte të ambaroj fjalin, se nuk ka kuptim kjo pas taj. Si që kam besuar ku ka shpalur në ngrata
Tom Doshin dhe kam kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, kam besuar ku ka shpallur nëngrata Vajgjush Dakon, do ta besoj ndaj cili do edhe po të shpalli nëngrata Gazmend Bardhin, do them miropafshim, të rriqem nga politika dhe shkoj në punën time. Sepse ruaj të njëjtin standard dhe të njëjtin parim. Okay. Unë nuk kam një parim për kundërshtarin politik dhe një parim për individët brenda partisë tani. Kryetari i partisë tuaj ju jeni numri 2, se partia ndoshta edhe numri 1 tani, se Ali Beu është njëri që vërtetë dhe i pompuar shumë. Mos bën komente për njerëzit që janë studio. Jo, po dojle të vinë studio, se unë e kam fëtuar gjithmonë. Për Zhukrin të sopë, nuk le gjipa thëmë për Zhukrin, po hajde. Zhukrin thashë vërtetë, ka qenë shofer i Rilindjes Demokratike. Për shumë nga shofer i Rilindjes Demokratike, për shkak se grua e ti e kishte sekretarja Sali Berisha, e mori dhe bëri deputet. Tani ju këtë na e quani drejtsinë e vërtetë. Si opozita e quani. Ta bëj pyetjen unë. Si opozita e quani. Ta bëj pyetjen. Këtë quani drejtsinë e vërtetë. Sa vendimin e tre magistratëve nga Republikën e Shqipërisë, thot ai vendimi nuk bën numri i që kapim im që është gjata numri 2 i Partisë Demokratike. Pas Urzim Bash. Të lutem. Pa. Keni marrë partia juaj 700.000 dolar, i keni quar në Amerikë për të bërë një fotografi me Donald Trumpit. Ku i gjetë o para? Unë jam emëruar sekretari për gjithë shëmi Partisë Demokratike në vitin 2019. Sigurisht që ka sjarim publik mbi këtë çështje, dhe do duhet i referohet sjarimi publik që kanë dhënë autoritetet përkatëse në parti në atë periudhë. A mund të më thoni ju si sekretari i përgjithshëm tani? Kam qenë, po them, sekretari i përgjithshëm, jam më ta ka thënë vendimi i gjykatës që ka thënë se ajo ka frikë ta thuash. Një sajes, jo më jos kam. 700.000 dollar për të bërë një fotografi me Donald Trump. Vetëm frikën nuk e njeh. Ai quhet i korruptuar, atëherë ky kryetar quhet i korruptuar. Vetëm unë nuk e ky Lulzim Basha quhet i korruptuar. Sipas vendimit të gjykatës shqiptare, po dhe hetimeve që janë kryer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk rezulton që Lulzim Basha. Pas vendimit të Edi Ramës, po thoni ju. Apo Partia Demokratike, po Edi Rama është drejtësia amerikane. Po ai shkon deri atje domethënë. E kuptova. Ai komandon, ai është ylli drejtues i gjithë botës. Juaj të paktën juaj po. Mos i japim, ndoshta joti, ndoshta joti. Të paktën juaj po. Ndoshta joti po. Jo, imi jo. Me shumë gjasa. Ende jo, po mbeti vetëm Edi Rama. Po, ndoshta. Sekundës e pararsit. Ndoshta joti jo, imi. E kam patur kundërshtar politik, dhe do ta kem deri sa tani do ta kesh frymë këtë do ta kesh në politik si kundërshtar politik. Dhe okay. Fakti që ti sjell në këtë studio akuza të sajuara të bëra nga Edi Rama 700.000 dhe ta po dhe ta ulan balla tregon se kush është tu duke bërë propagandën e Edi Ramës. Domethënë Edi Rama më ka futur mua? Jo, jo, po bën. Ti të pyes ty? Po bën, jo, s'tash. Edi Rama, a kuptoni apo jo? Jo, jo. Edi Rama më ka futur mua që të pyes Gazbarri. Ti po sjell. Ku i gjeti Lul Basha 700.000 dollar? Që bëri fotografi me Donald Trumpin? Ti po sjell në këtë studio. Fotografia më e shtrenjtë në botë kjo ka qenë. Ti po sjell në këtë studio një gënjeshtër të Edi Ramës. Dhe po ja servir shqiptarëve. Domethënë ti po thua. Edhe pasi kanë dalë fakte. Ti po thua, Lul Basha nuk e ka bërë fotografinë. E gjitha një sajes. Nuk ka bër Lul Basha, nuk ka bër fotografi me Donald Trumpin dhe nuk ka paguar 700.000 dollar. Një sajes e. Të cilat ja fali Edi Rama? Një sajes. Se nuk e thua ti. Një sajes e Edi Rama. Se nuk e thua, të cilin Edi Rama emuloi dhe shantazhoi. Prandaj kishe shkuar. Bashkë me gubernatorin Juri Kim. Prandaj kishe shkuar. Këto gjëra ti nuk i di. Mos fort si Saliu o ylli tani. Jo, Saliu. Saliu thotë gjatë të drejta. Po se je gazetar. E di sa gjatë të drejta thotë Saliu. Pastaj e di sa gjatë të drejta. Njëherë si zëllënë si Ramës, njëherë si zëllënë si Berishës. Ti je i dashur gazi, si gazetarë, si i dashur gazi, ti je në zënë si mizjevësëm. Unë nuk të njif një kaj sa sot, zënë si mizjevësëm i Sali Berishës dhe ti. Se s'pja përgjigje që do në ti. Jo, jo. Po qëfar? Sali Berisha përgjigje që. Ti e pyet për këtë gjë. Një qo shiko. Ti e pyet për këtë gjë. A i përgjigje për gjë tjetër. Jo, jo, unë po për... Ti e një mjeshtër sot. Po. Ti e kalon Sali Berishës më sot. Dakor, ok. Zënë si eshtë mi, del mi zoti se mësus. Ne duke për sigurisht. Tani, të lutem. Tani. Do të thashë për kandidatën e zgjedhjes. Edhe kandidatën pra jo. Kemi edhe një pyetje për komisionerin. Dije komisioneri që shqiptarët sot komisioneri më ka ftuar në mision për të folur për si do shkojë. Seni Bashi. PD-ja në zgjedhje, si mund të ndërtohet bashkëpunimi për zgjedhje? Seni Bashi. Çi bashkëpunim bashkuar apo me bashkëpunimin me Kemon? Kemi. Ore me Kemen, ne do bëni bashkëpunim ju.
që Sali Berisha ju ka treguar Brylin. Eksaktësisht 2 orë dhe nuk kemi fol, nuk na ka. Ore Brylin, flasim asnjë fjalë. Ore, ai thot ku i keni kandidatin, do thot 1 minutë. Kam një pyetje për komisionerin dhe unë mbyll. E mbyll një pyetje për komisionerin. Komisioneri, që shikojmë aty, ka thënë sot qartësisht që pa ardhur edhe në një emision televiziv. Tani në mbrëmje, pa u paraqitur Lulzim Basha, unë nuk firmoset kë. Po. Ndërkohë Lul Basha sapo ka zbritur në Tiranë. Me thënë drejtë, nuk e di ai ditë. Edhe kjo është një gënjeshtër, po s'ka rëndësi. Gazetarët e mi thonë, po ka gënjeshtër. Ai ishi pushuanes. Po gënjeshtër, është gënjeshtër. Ta konfirmojmë që është gënjeshtër. Je i sigurt për këtë punë? Po tjetër. Ke pa telefonin këto kohë? Është një gënjeshtër. Kjo që sapo tha tani, sapo ka zbritur është një gënjeshtër. Atëre, komisionerit, përgjigje për komisionerin. Jepi një përgjigje komisionerit. Ai thotë ju nuk pranojeni. Së pari unë pres që komisioneri vendimin apo deklaratën politike që lezoj sot ta kthejnë në një vendim ligjor, deri në këtë orë të mbrëmjes që flasim, krye komisioneri shtetror për zgjedhjet ende nuk ka publikuar arsyetuar vendimin që bëri publik sot rreth orës 11:00. Nëse publikon çfarë bën, do ankimoni. Pa tjetër që do ankimoj, prandaj do duhet të publikohet, sepse ka një afat ligji ku do duhet bëhet ankimi, me sa më than, akoma nuk i ka gjetur arsyet për të argumentuar atë vendim politik që ka marrë sot, si pas ligjit, dokumentacioni që ka dorëzuar Partia Demokratike në KQZ, është i plot dhe shterues. Dhe me qënë se pasa fol për një studio televizive pas i mbaroi deklaratat politike gjatë mbledhjes së paradites, edhe unë për i kthej një përgjigje politike, nuk ka për të pasur asnjë dokument shtes nga Partia Demokratike e Shqipërisë. Ne nuk plotsojmë tekat as të Ilirian Celibashit dhe as kujt tjetër, zbatojmë ligjin dhe kemi çuar dokumentacionin që kërkon ligji. Po nuk është ai në këtë rast ju thatë që ju interpretoni statutin e Partisë Demokratike. Nuk është në këtë rast ai që interpreton ligjin dhe vendos. E respektojmë, pra vetëm na japi vendimin që të kemi mundësi vetëm të na japi. Kjo që po them në rita nuk po kundërshtoj vendimin e tij. Që unë të vlerësoj vendimin e tij dhe të kemi mundësi të ushtroj të drejtat e mia institucionale, komisioneri do duhet zbardh vendimin. Në fakt ka kryer një shkelje të rëndë sot gjatë mbledhjes. Sepse po të ndiqni mbledhjet, pra gazetarët tuaj që ndjekin mbledhjet e KQZ-s, e dinë që në çdo seancë publike të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku komisioneri ka për të miratuar një vendim, dërgon përfaqësuesve të partive politike projekt vendimin. Sepse çdo përfaqësues ju ka dhënë afat për diçka, jo, jo, vendim ka marrë ai vendim, gjithsesi, për plotësimin e tmetave. Nuk ka rëndësi, do ta rregulloni këtë, ta mbaroj. Dërgon një projekt vendim, sepse përfaqësuesit e partive politike kanë të drejtën ligjore të shprehin vlerësimin e tyre për projekt propozimin e komisionerit. Ai mori një vendim sot pa dëgjuar argumentat e përfaqësuesve të Partisë Demokratike. Është një shkelje shumë e rëndë kjo që ka ndodhur sot në procesin zgjedhor. Pra kishte shkruar një vendim, i tha falve ziuni ju 2PD-t me njëra tjetrën që nuk do ta kishte lejuar kurrë atë shfaqje të turshme politike në një mbledhje të një institucioni që administron zgjedhjet, më pas i tha dhe përfaqësuesit një partie familjare që ka si kryetar një herë burrin dhe një herë gruan. Fol edhe ti, edhe bëj deklarata politike kundër një grupimi të caktuar brenda Partisë Demokratike apo vetë Partisë Demokratike dhe rrinte dhe shijonte publikisht ato shpifje, fyrje, edhe sharje të një përfaqësuesi ligjor, të një partie tjetër që s'kishte asnjë lidhje me regjistrimin e Partisë Demokratike në zgjedhje dhe në fund tha nuk flitet më, gjoni tani, ky është vendimi im, miru pafshim kaq ishte. Pra ti po thua, pra nuk ndërtoi minimalisht një proces që të na jepte ne mundësi të jepshim argumentat tona nëse qëndronte ai vlerësim paraprak që kishte bër administrata e KQZ-s apo jo. Pra fshehu projekt vendimi, nuk ka patur Dekor. Projekt vendim Dekor. Në mbledhjen e sotme. Ju, sigurisht e respektojmë vendimin e tij, ta zbardhim, me zor po presim të lexojmë arsyetimin e tij, do të ndjekim gjitha rrugët institucionale. Tani, për atë deklaratën, vetëm një fjali, edhe një fjali fundit dhe mbylla, kërkoj ndjes. Për deklaratën që kërkon që do duhet ta firmos kryetari apo individi që firmos atë deklaratë, nuk merr përsipër detyrime në titull personal, si person fizik.
merë detyrime si përfajsue si një partije për partim politike. Se nëse do merte për si për, si që ka firmosur në 2021, do të them një fjali, në 2021 ka firmosur Edi Rama atë deklaratën, që par angazhojmë që partia nuk do përfshihet në shitblerje vote, e ka firmosur dhe Monika Kryemalli. Sot ka individ përfajsues të PS-s dhe të LSI-s që janë dënuar për shitblerje votash. Nëse kjo do t'ishte angazhim privat, personal, i Edi Ramos, Monika Kryemalli, pra i kryetarëve të partisë, do duhet ishin burg dhe ata, se s'kan përmbushur angazhimin dhe antarët e tyre, se këtë thot ai. Po ta lexosh atë dokumentin. Thot tjetër, thot ti nuk do të nxitesh, pastaj çfarë do bëjmë tjerë, secili mbaron si vetë. Pra, pra është një deklaratë në emër të partisë. Çfarë do bëjmë debat për një gjë kohë? Ajo është deklaratë kur kryetari i partisë thot, unë njoh frymën e ligjit, njoh frymën e bashkëpunimit, njoh frymën e dëshmorisë. Merr përsipër. Merr përsipër për partinë, për llogaritë të partisë. Po patjetër pra. Çfarë do thotë individuale? Çfarë do thotë kryetari i partisë nuk do japë urdhë për të vjedhë vota, kryetari i partisë nuk do bëhet pjesë e vjedhjes vota. Po kjo do thotë që ai mban përgjegjësi për një komisioner në Delvin, a vjet apo zgjedh vota. Që jam jo po rrozoj sepse ka një argument sot që duhet ta nënshkruaj vetëm ai se ka përgjegjësi, ka përgjegjësi ligjore. Un kam dy pyetje në lidhje me zgjedhjet. Dhe pastaj do të flisim të trantarëve që tha, kam dy pyetje në lidhje me zgjedhjet. Një është kandidati që regjistroni, do çoni komisioner në gjithë Shqipërinë e para dhe si do zgjidhni një kandidat për deputet sepse statusi thotë që kandidat për kryetar bashkie i mbledh i zgjedh i vendos Këshilli Kombëtar dhe kryesia. Ju do kalonin të procedurat që do zgjidh do propozohen nga antarësia ose kanë të drejtë të propozojnë, do kalojnë tek Dega, pastaj do vënë në Këshill Kombëtar, në kryesi e tjerë. Do t'i pasoni të procedura? Siç jeni në dieni zoti Seamini, në 2020 ne kemi bërë një proces. Sipas parimit një antar, një vot për përzgjedhjen e pishinës së kandidatëve, për zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme, që ishin vitin 2021, dhe për zgjedhjet e ardhshme lokale. Këtë se dia që aty kanë pasur dhe kandidat për zgjedhjet lokale. Kanë qenë edhe parë që ndëgjoj. Po, ka qenë edhe mund t'i referojnë akte dhe njoftimeve të kohës. Kanë qenë ka bërë që 2 vjet para ta kanë bërë zgjedhjet lokale. Po. Pra ju keni zgjedhur 2 vjet para. Pishinën, pra edhe kjo është për zotin në kohën e zotit Basha. Po, pishinën e kandidatëve. Pishinën Lulbasha vetëm pishina ka bërë? Pishinën do të pra një listë individësh të identifikuar që mund të shërbejnë si përfaqësues. Këto i keni zgjedhur ju në pushtetin qendror, nuk i kemi zgjedhur, janë identifikuar me komisionin e atëherëshëm. Pra këto janë bërë 2020, në Partinë Demokratike. Pra, ky lloj ky lloj evidentimi i kandidaturave të mundshme për pushtet lokal është dhe ekziston në Partinë Demokratike. Do t'i merrni kandidatë nga ky grup? Dakor. Jo, jo, jo vetëm aq, pra, se po të shtoj. Gjithashtu, degët e Partisë Demokratike kanë bërë një proces konsultimi në strukturat e tyre të partisë për të evidentuar kandidatura të tjera shtesë. Dhe në përfundim të këtij procesi, brenda afateve të caktuar nga ligji, do të mblidhet kryesia e partisë dhe sigurisht edhe Këshilli Kombëtar. Ajo që unë vlerësoj personalisht, dhe duhet ta them dhe këto, dhe për cilën kam punuar gjatë gjithë këtyre muajve, edhe pse për fat keq nuk kam arritur asgjë deri tani, është që kam gjykuar dhe vazhdoj të gjykoj dhe do gjykoj deri në orën e fundit që opozita ka nevojë të përfaqësohet me një kandidat të unifikuar e kuptova në politikë por po them dhe propozimin tjetër jo prit me një sekond propozimin nuk e kuptova kuptova këtë e diskutuam këtu doni të bashkohemi nuk e diskutuam këtë se tha zoti dhe propozimin jo dhe propozimin jo të vinë sigla dhe propozimin që kemi bër në raport me grupin tjetër. E kuptova pra. Për të ulur, për të biseduar. Nuk duan ata, kanë thënë. Po dakord, pra. Nëse ju akoma, atë kush nuk don këtë, do thotë që don përçarjen e Partisë Demokratike dhe dëmton Partinë Demokratike. A bijem dakord tu? A është një nxitje për të humbur zgjedhjet lokale dhe për të humbur edhe ato bashki që janë bastion të Partisë Demokratike. Ky është thelbi i diskutimit që duhet bëjmë ne. Nuk duhet të jetë thelbi i diskutimit se kush firmosi letrën burokratike në fund për ta çuar për rregullat e ligjit. Edi pse po QZ. Jo, ju këtu duhet të flisni se kush është çështja në gjykimin tim, që i shërben interesit publik, që i shërben opozita mbet jashtë. Juve keni vajtur në gjykat. Mbi bazën e statutit partisë tuaj. Po.
Dakor? Dhe të ligjit. Dhe të ligjit. Po. Dhe po doni të merrni vulën ose jo nuk duan të marrim asgjë. Të merrni atë që ju takon, pra vulën jo, dhe emrin, vula dhe emri takon antarëve të Partisë Demokratike ose okay, më dëgjon. E kuptova, kuptova po. Antarët prezantimit. Po jepni, jepni. Kemi thashur, mungojnë antarët. Në gjithë gjithçka që thoni, mungojnë antarët tani. Po, dakor. Shumë mendon ti, ky është perceptimi im. Po, perceptimi im është. Dakor. Ju mi bazën e statutit po kërkoni gjithë të demarshin që keni bërë ligjor për të mbajtur vulën e simbolet e gjitha gjërat bazohet mbi statutin e partisë. Jo. Ajo ka një zanë fill, sepse një nga anketa Zoti Alibeja është që Zoti Berisha e nxori procesin e nisur në Partinë Demokratike jashtë institucioneve të partisë. Pra, kjo është shkelja e statutit, e statutit. Jashtë institucioneve të partisë. Po kishte bërë një betejë në institucione, ne nuk ishim sot në këtë situatë ku jemi. Pra, kishte bërë një betejë në institucione. Kishte apo pretendonte që kishte shumicën. Të na mundte me shumicë brenda institucioneve dhe secili prej nesh ishte i rregulluar sot si ishim në këtë situatë. Jam dakord me ty, Zoti Berisha ka shkelur çdo lloj norme, ka shkelur statutin. Po të gjithë dakord. Ka përçar Partinë Demokratike, ka dëmtuar interesat e antarëve. Jam me ty. Tani kam një pyetje tjetër. Ju mbi bazën e statutit dhe ligjit keni një pretendim gjykat, i cili duam s'duam ne e ka sjellë të situatë që është e pa vendosur nga pikpamja e zgjedhjeve. Tani, ju me këtë rigozitet do e zbatoni dhe statusin për zgjedh kandidatët? Patjetër, pra. Pra ju do ta mblidhni Këshillin Kombëtar? Patjetër. Kryesinë e partisë? Patjetër. Do të votoni dhe do t'i voni. Tani ka një gjë. Po. Me sa marr vesh unë se më dhat merita që marr vesh nga e drejtë administrative, një mbledhje e Këshillit apo kryesisë bëhet me njoftim të antarëve, ka një datë, ka një renditë. Ashtu është bërë. Ka disa çështje, ka një procedurë, ka një votim, ka edhe një shpallje publike të saj, apo jo? Ashtu është bërë. Pra ju do e bëni këtë gjë. Ka një listë antarëve të drejtë. Sepse po hidha një sy tek Këshilli Kombëtar. Po. I fundit ju keni zgjedhur. Po. Dhe nuk e dia keni hedhur një sy. Është nuk e keni Këshillin Kombëtar më. Patjetër që kemi hedhur. Ndoshta keni. Po hidha një sy kryesisë, ju keni hequr edhe nga websajti kryesin. Jo. Nuk e di me çfarë vendimi keni hequr nga websajti juaj emrat antarëve të kryesisë, keni hequr shumë emra, të cilët duke shkarkuar. Jo, kush ka dhënë dorëheqjen është. Jo, jo, më thënë që ju nga kryesia ose kush mungon në mbledhje pa. Keni spastruar, keni bërë lustracion që caktuar siç është një rregullore e miratuar prej kohës. Po them diçka tjetër, në websajtin e Partisë Demokratike, pra çdo antar që mungon në tre mbledhje rrallazi pa arsye, ju e prestoni nga Këshillit, jo, sipas Këshillit Kombëtar, do duhet zëvendësohet nga një antar në listën vijuese të. Po kush e merr këtë vendim? Kryesia ose Këshilli. Pra ju keni marrë vendime për përjashtuar gjithë njerëz nga kryesia, se nuk janë në websajtin tuaj. Nuk është përjashtuar askush. Merr websajtin? Kush është përjashtuar? Belind Kolliçi. Belind Kolliçi. Është antar kryesia apo jo? Jo. Është shkarkuar që në pas ngjarjeve të. Pra juve të gjitha që jeni shkarkuar nga kryesia nuk janë më, pra keni bërë shkarkime të tjera. Belind Kolliçi, nëritan, lutem. Që mos kemi. Uert Bylykbashi. Janë shkarkuar. Uert Bylykbashi është antar kryesie? Jo, pra janë shkarkuar. Se? Janë shkarkuar që pas shkarkuar? Kuvendit të 8, nëse zgaboj. A janë shkarkuar në kuvend ta? Të 8, po jo më nëri tani një sekond gjo tani, që pas kuvendit të 11 dhjetorit janë shkarkuar disa antar kryesie me vendim të Këshillit Kombëtar dhe janë zgjedhur antar pasur të Këshillit Kombëtar, është Këshilli Kombëtar për këtë çështje, po, për përjashtimin e tyre? Patjetër, për shkarkimin e tyre si antar kryesie janë përjashtuar? Si antar nëse zgaboj 6 janë përjashtuar dhe sa janë sot antar kryesie. Nëse nuk gaboj 6 ose 7 antar të kryesisë janë shkarkuar nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Në pas, nëse zgaboj gjithashtu pas kuvendit të 11 dhjetorit. Okej, okay, mirë. Po duhet ta. Dakor, unë e mora përgjigjen e pyetjen e parë, pra ju do të bëni kryesinë edhe Këshillin Kombëtar. Pra, janë akte dhe publike edhe këto që po them. Jo, jo. Ka një vendim unë të mundova të gjej apo nuk i gjej në fakt. Ka akte publike fare? Po, më ka zonuar këtë. Se mundova të gjej. Pyetja e dytë ishte për komisionerët. Ju do zgjidhni komisionerin nëse do regjistroni në gjithë. Patjetër. Të gjitha ju do çoni nga dy komisioner për çdo komision zgjedhor në gjithë Shqipërinë. Patjetër. Okej, dhe si do zgjidhen këta? Si që janë zgjedhur në çdo proces zgjedhor. Okej, okay, pra do propozojnë. Dakor. Jo, propozojnë. Si pra ka një proces propozimi nga degët disa gjëra. Degët caktojnë komisionerë. Të fundit fare. Ju po flisim për një proces i cili fillon me antarësinë dhe pasaj me kryetarët e degëve. Sa antar ka kjo partia që ju konsultoni? Kjo pjesë e partisë, nuk e di se ta gjejë emrin. Së pari kjo pjesë tjetër. Për sa antar bëhet fjalë që keni juve që së pari një herë ne nuk kemi ndarë në pjesë. Po ju po filloni një proces i cili përfshin antarësinë. Dhe antarësia. Zoti Berisha ka mbaruar me antarësinë një proces vetë. Dhe antarësia, ne nuk e kemi bërë atë proces. Ata e ka përcaktuar Berisha, ai përçarsi. Nuk duam të ndajmë partin dhe nuk duam të ndajmë partin. Ai e ka ndarë. Antar të Partisë Demokratike është i njëjti numër që ka qenë edhe pra ju do konsultoni me këtë antar se të niste konsultohemi për çfarë?
për të zgjedhur kandidatët, se kandidatët kanë të drejtë të konsultohen sipas degëve, të propozojnë pra procesin. A është proces 2023 i 2020-s? Ata po e kanë kryer ato. Domethënë partia juaj funksionon me vendime 3 vjeçare, 2 vjeçare, 15 mujore. Jo, ju kur ishte Zoti Basha keni marrë vendimet edhe për të ardhmen, edhe për 2-3 vjet të ardhshme, i keni mbyllë gjithë ato vendime? Një parti politike përgatitet për zgjedhje shumë kohë përpara. Dhe zgjedhja kandidatë është vite përpara. Nuk i kemi zgjedhur ne tani, zgjedh kryesia pastaj. Brumin janë rreth 4000 ca emra që kanë kaluar një filter dhe konsiderohen burime njerëzore të gatshme të Partisë Demokratike për zgjedhjet e ardhshme, thot vendimi i atëhershëm për të përgjithshme dhe për zgjedhjet e ardhshme vendore. Ky ka qenë procesi, ky ka qenë do vjen mirë që keni zgjedhur që 2020. Ky ka them nuk i kemi zgjedhur, i zgjedh kryesia. Po pra po, kryesia. Po themi pishina e individëve apo kategoria e individëve nga ku kryesia mund zgjedhë, sigurisht që mund shtohen edhe të tjerë sepse ka ai rregull i miratuar aso kohë 20% mund të jenë prurje të reja të përfshira nga kryesia, do të zgjedhë kandidatët për katës nga kjo trup përfaqësuese PD-s që është rreth 4000 antar dhe mbështetës Partisë Demokratike që mund të jenë kandidat në zgjedhje. Antar... Po do ta pyesë se sa kandidat do nxjerrin në zgjedhje? Unë uroj kandidat për çdo bashki. Unë uroj shumë. Përgjigjen e keni marrë tani, e kanë dhënë përgjigjen ata që ne nuk bëjmë marrveshje me ju. Unë uroj shumë që çka thon zoti Berisha? Unë uroj shumë që ngërçi i dy kandidatëve në zgjedhje të zgjidhet. Uroj, shpresoj dhe do punoj deri në sekondën e fundit që është edhe afati për katës, që kjo çështje të zgjidhet dhe opozita, Partia Demokratike të përfaqësohet me një kandidat në zgjedhje. Është vrasëtare për Partinë Demokratike, për opozitën, por dhe për Shqipërinë, sepse ne nuk bëjmë betejë vetëm për demokratët, bëjmë betejë për çdo shqiptar, bëjmë betejë për interesin publik. Dhe unë gjykoj që është në interes të publikut, të çdo shqiptari, që zgjedhjet jenë të konkurrueshme dhe ato bashki ku shumica dërmuese e qytetarëve duan të vi ndryshimi, do duhet të realizohet ndryshimi. Nëse kjo shumicë dërmuese në këto bashki ndahet në dy pjesë dhe më pas minoranca vijon dhe qeveris, apo ke qeveris si që ka bërë gjatë gjithë këtyre vitve, në gjykimin tim nuk dëmtohen vetëm demokratët, po dëmtohet çdo qytetar i ndershëm i këtij vendi, çdo shqiptar. Dhe kjo është një përgjigje për arsyet se ne po shtrim dorën e bashkëpunimit. Do kandidohen pastaj në para sepse marrin vendime të përgjeshme në raport me demokratët, por dhe me qytetarët shqiptar. Dhe e dyta, sepse besojmë që janë disa bashki që mund të fitohen nga opozita, një numër i caktuar i këtyre bashkive, dhe ne nuk mund të djegim këtë për inate, mlefe, apo zhurmë që bëmë ne leadershipi këtu lartë i Partisë Demokratike. Dhe kush nxit drejt kësaj rrugë, është duke i futur thik pas shpine kandidatve, është duke i futur thik pas shpine demokratëve, duke i përdorur ato si mish për top në një betejë brenda Partisë Demokratike. 14 maj nuk duhet të jetë betejë brenda partisë, pasi të shtonë partisë gjatë viti, ai u ka sulmuar dhe ju jeni dobësuar, nuk është sulmuar, dobësuar. Dhe këtu po tregon që ai që sulmon është i fortë dhe bëhet i fortë. Nuk mendoj tani, po vetë dhënat tona nuk tregojnë që ne jemi dobësuar, do të beso. Po sepse pak në perceptim publik krijohet ideja që ju nuk jeni prezent dhe ai këtë po shfrytëzon këtë boshllëk, pra do të thotë po e mbush hapësirën që ju keni lënë bosh prej një viti. Krejt dakord. Un jam dakord me ty që ne do duhet ta kishim vazhduar ndoshta aktivitetin ton politik. Kur Basha tha dorëshëm dhe u zëvendësuar kaq të përgjegjshëm në raport me demokratët, sepse si zoti Berisha nisi proceset e veta në mënyrë të njëanshme edhe vazhdoi vendainë vet politike, mund kishim bërë edhe ne të njëjtin gjë, nuk e bëm duke gjykuar që kjo do të ishte ndarja përfundimtare e Partisë Demokratike. Ndoshta kemi bërë gabim që jemi treguar kaq shumë. A keni konsensus ju për këtë bashkim për shembull në bazë tek mbështetësit tuaj? A janë ata dakord që juve të pranoni kandidat nga primaret, të cilët ndoshta shumë për jush mund të konsiderohen tradhtarë se kanë shkuar tek armiku i brendshëm? Domethënë si zgjidhni u këtë ngërsh, domethënë sepse mund të ketë njerëz që kanë dashur të kandidojnë dhe kur vjen ai i foltorës dhe ja zë vendin këtij që ka pretenduar të kandidojë si unë gjykoj patjetër që sigurisht që kjo krijon një lloj ngërçi, po kur ne marrim vendime politike, i marrim ato vendime në interes të
gjithë antarëve të Partisë Demokratike dhe po themi të çdo shqiptari. Vetëm se nuk i pyesin antarët. Të shqiptari, jo më i pyesin edhe antarët. S'keni bërë asnjë proces votimi për një vit e gjysëm me antarët. Ta shpjegova pse se kemi bërë. Po pra, po pa, po ta shpjegova, po. Janë justifikime, kupton? Në fakt më po vjen si për antarët, sepse ju s'keni vënë asnjëherë antarët. Po mendoj. Ju lutem një sekondë, ju lutem. Për antarët jo, s'keni vënë disa foto. Shiko, vota është. Ju keni filluar, ju keni filluar për ditë më. Ke vota antarëve. Jo, ata vendosin. Ja, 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 ja. S'kemi pas proces për votë. Më vjen shumë ja regjia le të pa. Shiko, më vjen shumë ju keni zgjedhur shumë kandidat. Po. Një pjesë mirë kandidatë keni. Ja regjia më paraqit njërin prej tyre se po më dërgojnë shumë, ë. Shiko, po më dërgojnë shumë kandidatë. Po, ata kanë edhe... Kruje, Poliçan, ju jeni të përgatitur. Ata kanë edhe posera, kanë edhe posera. Ja, ja, ja. Kandidati i Librazhit. Po, shkretari Degës Partare Bashkije, dua të uroj nga thellësia e zemrës, gëzuar Shën Valentinin. Ditën e madhe të dashurisë, respektit, vlerave dhe integritetit të mbarë shoqërisë. Keni Skënder Muçëm Sarand e bllokon këtu tani. Keni jo po i keni zgjedhur dorën pse po e shtrin tani. Këtë nuk kuptoj. Zoti Berisha nuk i ka zgjedhur. Jo po i ka votuar këtë kandidat. Po si do të miksoni këto dhe shoqë? Ora si do të miksoni? Po lani gojën me një tjetër. Mund të them ju po talleni me ne tani. Po jo më zotri, un jam e para një herë kur merr dhe nxjerr një kandidat edhe apo një qytetar. Kandidati do të jetë ai, po patjetër. Këtë jam un kandidua në 20, po teknikisht nuk i kaloj dot gjithë. Po edhe 300 më mund të kenë kaluar, s'ka asnjë problem aty, dhe se na e shite se kur çka kishte thënë apo çka kishte bërë është një zotëri burr, kryetari i Partisë Demokratike të Librashtit, ka 10 vite që bën opozitë me Edi Ramën, ka qenë në burg madje i arrestuar nga Edi Rama. Se thonë nga regjia se protestonte. Lajmin e Bashës e ka konfirmuar kryetari, kryetari nuk është BBC-ja. Zotrin, mbi mendjen. Se ta themu pse nuk e kemi natën ngritur. Sepse ju do t'i kaloni këtu. Po jo se sepse ka konfirmuar. Pra ne po themi do të shkojmë atje. Ju keni kandidat që hiqet si kandidat dhe shpallen. Ka qenë në burg se ka protestuar kundër Edi Ramës. Që kështu ka një kontribut. Çdo parti ka erë vetë. Ka një erë ka protestuar kundër Edi Ramës dhe ka vajtë në burg. Ka qenë në burg në regjimin. Ora nuk kemi vërejtje për kandidatin e tani, ai ishte goxha zotni. Ai nuk haronte të uronte edhe 14 shumë mirë e ka bërë. Kurtin dhe 14 çështja është. Po tani me Gritos do merremi në emision tani o burr tani, do urojmë edhe ta kandidat janë shpallur kanë bërë dhe postrat. Ta do kemi vërejtje për këtë. Do kaloj. Ju i pasni zgjedhur dhe në këshillin do kaloj. Kontar sigurisht çdo O zotri pse i ikën pyetjes mo? Ti ke zgjedhur po them. Salimi ka zgjedhur tani pse na mashtroni ne? Po pse po të mashtroj? Po dy palë do zinë, se me gjeni dy parti, në regullin, ata të paraqit. Po në regull më ju gjeni, po pëse në thoni të bashkojnë, si do e bënë si të bashkojnë për i hatër të partisë, kjo është gjenë mbaruar, ja doli kandidati, 20 të tjeri ka mund këtu, ja ti nëmëroj. I dimore, se nuk ka nevoj me minu kuruar. Ju më të nëmëroj për popullin, po s'ka nevoj asë për popullin, mos na umë konë se e di popullin. Se kjo është informacion... Që kanë dalë kandidatët, po pëse se diti që kanë dalë kandidatët. Po sepse shtjetë gjithë tush ne duhet bashkohemi dhe nxjerrim kandidatët dyja palët. Po pa tjetër pra. Hipokrizi. Jo, shuat hipokrizi. Që shuat hipokrizi. Po pëse? Ti bën kërkesën KGZ vetë, a i bën vetë, a i nxjerrim kandidatë, ti nxjerrim kandidatë dhe në thonin e popullit, ne po vdesim për të bashkuar. Se s'ke kush po të thotë, po thotë. Po ja, të ti po thotë ani, ne duhet bashkohemi, ti gjej. Po pa tjetër, po pra. Po që të bashkohemi duhet, jenë të dyja palët dakord. Po pra, po ajo palët tjetër ka thotë, nuk së bashkohet. Ju pëse se ndani mëndin bëri partin tuaj? Do të ndaj parti kundër korupcioni, një parti kundër... Neritan, edhe mëndjen. Qëse bëri partin, tamam, si burra, ti dini balazën. Edhe mëndjen. Po mundoni të përfitoni. Edhe mëndjen do të ndaj, nësë me përfitu asgjë nga kjo punë që po bëjmë. Po, ajo që po të shpjegoj është që sa kohë janë dy palë. Nuk ka dy palë, janë darë. Po pra, se cila palë deri tani ka ecur në rrugët e Beta. Lulin e shkret, po e ndjekin gjithë, ë? Në rrugët e Beta. Restorant mondial që nga tani. Shumë mirë. Kusht? Lulin, se me, kyse, me, s'ka informacion fare për Lulin. Me rrugët e Beta. Është restorant mondial. Më më dukojnë, po unë nuk e para qitë. Është në restorant, pra, nuk është sa ka zbritur, se ka arë nga jashtë, do me të në. Po erdi dhe vajtë dhe bukë, të njëse. Nga Hollanda tre orë, që të duhet. E pra, ja, me është gënjesh të kështë të duhet. Nga është pia në Hollanda. Dhe imagino, ke marë informacion nga bimë. Ke marë informacion. Nuk ardhur, së shtu ta. E të gjove dhe një si e ndryshoj, do më thëmë është në restorant, ta. Jo, jo, ti ju thatë që sa po ka zbritur nga një fluturim, ju thash është gënjeshtër dhe e pa vërtet, këtë thash. Tani ti e konfirmove, që ishte një lajmi pa vërtet, nuk karën simo po. Ishte thënë nga Grida, dhe i the, mos më sillni më lajmet Gridës, jo, jo, mos më sillni se nuk është BBC-a i thashëm. Dhe informojmë shtetarët më njërë. Po nuk është BBC-a i thashëm. E pra, se kështë thënë një gjë pa vërtet.
Mund të, jo, shkolla, shkolla e Salibërisë 100 vjet. Ku do vazhdoi ajo shkollë? Po e ka lënë ai. Shko çfarë do thotë? Ka një hipotezë nisur nga disa veprime tuaja, disa propozime tuaja dikushme, që është kjo. Ju mbasi u ndodhi ndarja dhe u bë qartë dhe nuk ishte fare vullnet për të bashkuar dyja palët, për të bashkuar me Salibërisën për qendrimet tuaja parimore, ju vendoset që do të dilni më vete. Por duke qenë se nuk përballoheshit dot me zgjedhjet lokale, sepse një parti apo një grupim i cili del më vete dhe gërzohet në zgjedhjet lokale, sidomos mbas 6 marsit kur provua që ju mund të jeni parti e tretë, mundi edhe e katërt. Fal, vetëm një gjë. Po tregoj një narrativ. Nuk kam false, gaxhi më asoj kam si detyrim. Ta sqarosh që nuk është restorant. Okej. Jo, jo, s'kam lidhje fare me. Sqaroj kushdo sqaron veten, po meqense u përmend kandidati në këtë studio, thot, në këtë studio, në këtë televizion. Kandidati që sapo paraqite ka shprehur gjithë vullnetin e tij që për hir të bashkimit demokratëve e që ne të përfaqësohemi me një alternativë në zgjedhje, ai është i gatshëm të tërhiqet në çdo moment nëse arrihet ky. Ai nuk është akoma kandidat. Ju i keni thënë atij do bësh, pa ju miratuar. Patjetër. Ju i keni thënë atij në zemrën tonë ti je kandidat, ai bëhet regjistrohet në KQZ. Ai është as kandidat, jo, po as kandidat zyrtar i partisë tani. Që nuk është hipokrizi. Jo, pra, jemi në limite sepse jemi në limite. Vetëm pak. Jo, rim, po. Problemi është i populli se mos na ka një narrativ të thjeshtë fare. Na fikin televizorët. Mbas vendosit do ndashit. Nuk mbas humbjes së zgjedhjeve lokale. Kaq shumë. Po. Mbas humbjes së zgjedhjeve lokale me frikën se një përplasje tjetër zgjedhore mund t'ju godiste. Ju jeni zvarritur me idenë e bashkimit, bashkomi së bashkomi, pra keni krijuar një proces fals të zemërgjërsisë dhe shtrirjes dorës me qëllimin e vetëm që politikisht ta shtyni çdo gjë mbas zgjedhjeve lokale. Mbas zgjedhjeve lokale ju keni 2 vjet për të vënë zgjedhje përgjithshme, por ju nuk merrni përgjegjësi elektorale, shmangni disfatën, shmangni përgjegjësinë, shmangni provimin e elektoratit apo. Dhe unë mendoj që kjo lloj narrative që flitet shpesh është narrativa e vërtetë. Ju nuk keni dashur asnjëherë. Ndoshta kanë drejtë ta bëjnë këtë. Dhe unë po them që kjo do ishte, jo vetëm kaq, do them, kjo ishte gjë e dur. Kjo ishte gjë e dinjitoze. Pra unë nuk pres ti të thuash këtu, në mendimin tim, që unë jam kundër Sali Berishës se ka nxjerrë Amerika non grata. Unë pres që ti të kesh kurajë dhe të thuash, Sali Berisha është i korruptuar dhe unë nuk jam i korruptuar. Sali Berisha është minus i demokracisë, unë jam minus i demokracisë. Jo sa ka thënë Amerika. E para, por mbasi thuash të gjë do thuash. Edhe qeverisja Sali Berishës ka qenë korruptuar, jo vetëm Sali Berisha, kryeministri, edhe ministrat e tij. E kam thënë. Pra do të bëni dhënë pastrim tek pjesa juaj, do të marrni mbështetje pjesa juaj dhe të filloni një parti të re e cila nuk i ka këto. Patjetër. Këto stigma, të vërteta apo pa të vërteta. Por unë po e marr për të më qenë që Zoti Berisha është i korruptuar. Dhe po ju them, dili ballas nëse mendoni që është i korruptuar. Thuaj unë nuk rrim me të korruptuar, do bëj partin time dhe të vesh zgjedhje me emrin tonë partin tonë. Kurse, kjo që bëni ju në parti ju. Kjo që po bëni ju. Me dikini në pakicë. Mbarova. Kjo që po bëni juve është lëre, nuk keni popullin. Po më është e pandershme. Pse? Sepse unë di dy gjëra për partitë politike. Partia i përket antarësisë, e para, dhe e dyta, partitë provohen në zgjedhje. Të gjitha çdo gjë që keni treguar sot, pak a shumë janë ti dhe disa persona të tjerë, të cilët kanë pasur poste legjitime dhe ligjore në Partinë Demokratike, i kanë trashëguar formalisht, kanë përdorur këto lloj poste që i kanë pasur me të drejtë për të marrë disa vendime në një proces të mbyllur, pak njerëzish, po keni marrë vendi, tani ne kemi folur vetëm për përjashtimin, kemi folur me 10-ra. Po cilën përjashtim? U përjashtu ky. Po tani sapo folëm, u përjashtua kryesia 8 veta, u përjashtua grupi parlamentar kaq veta. Pra ju 2021-shën në rregull. Nuk ka rëndësi. Po ç'është 3 veta 2021-shën po them, është dhjetor 2021. Atëherë edhe një herë më dëgjoj mua. Po them këtë gjë. Po. Ju nuk jeni drejtuar antarësisë. Lidhur me çfarë ti drejtoni? Me vot, hidhen juve në vot. Për çfarë? Ja ta them unë çfarë. Me çfarë? Unë sekretar përgjithshëm jap dorëheqjen. Po. Unë në kryeta partia jap dorëheqjen. Dhe jap gatshëm të vete tek antarët për t'u votuar, për t'u konfirmuar. Po ku e keni një vit e ca? Dinë një rast tjetër në parti ti kur ka një pyetje të fundit. Dinë një rast në parti kur një kryetar dorëheqje datorizon që mbas 15 muaj, 16 muaj, 3 veta. Një bile një, njëri më shkroi mua për zgjedhjet e partisë në botë që 2025 a ka lëshuar autorizim Lul Basha? Një parti, një parti. Zgjedhjet 2025 më shkroi njëri tani. Një parti zgjedh dot një kryetar prej 15 muajsh. Edhe jo, se është një i që merret me një fondacion. Nuk ka që ta përmbledh çështën. Nuk ka për 2025. Unë mendoj, mendimi im, nuk e ka këtë dokument, por mund ta bëjë gjatë rrugës. Në fund duhet të jetë zumërzit. Pas një viti mund ta bëj këtë dokument. Ta mbaroj e mbylla. Unë mendoj që ju duhet të jeni sinqert. Është edhe juaj të formoni partinë tuaj, është edhe juaj të keni parimet tuaja, të jeni kundër kujdo. Por bëni këtë gjë ballazi. Bëni partinë tuaj. Ikni zgjedhje, fitoni, humni, është çështje tjetër, por nuk ka mënyrë tjetër. Çdo gjë tjetër që ju po bëni sot janë
përpjekje taktike, strategji, taktika për të, nuk do mbrini askund, mbeso mua, nuk do mbrini. Ju mund mendoni që keni mbështetje, por nuk do mbrini. Shqiptarët edhe demokratët mund t'ju votojnë vetëm nëse ju tregoni të ndershëm me ta. Mendimi im është që ju nuk po tregoni të ndershëm me ta. Po bëni manovra taktika, sa i thoni, sa nuk i thoni, sepse procesi juaj nuk është procesi i hapur dhe transparent. Ju nuk keni vendime të hapura. Ju s'kemi marr vendime në rritje. Keni marr. Nuk kemi marr vendime. Ja do shikojmë dhe kandidatët. Nuk kemi marr. Do të shohim, do të shohim. Nuk kemi marr vendime, nuk kemi funksionuar për si parti për fat keq. Po pra, nga pra fakti, jeni parti nga bosh, fakti, bosh brenda. Jo, s'kemi bosh. Nuk kemi bosh, jo. Zoti Berisha ka bërë tre palë zgjedhje referendum. I pëlqen si pëlqen. Ka bërë një sekond. Kurse ju s'keni vajtë asnjë antar. Sepse vini në Tiranë ke kuvendi. Sepse jo kemi vajtë antar. Po them zoti Ali. Takimet mbytura unë e di që tani po keni filluar tani po keni ne 10 veta i keni në zonë. Edhe unë ndaj 10 veta lokal. Kemi bërë 10 veta partia edhe 10. Hapi takimet në Tiranë, shikoj që janë 10. Dekatarsia, ti shosh të votoj. Po do shoh. Hapi takimet, hapi. Që ti shikosh se nuk i transmetoj pas atë. Nuk besoj se është detyra jonë të ndjekim juve. Ju do të bëni takimet të aktuar kandidatët të i cakton në kryesia dhe qirkomtar. Ty do ve blok Edi Rama, ty do vej blok merë me ty nga mjetit verindar. Nuk besoj se ju jenë blokuar nga qeveria. Nuk problemi veti lirë meta. Nuk besoj se jenë blokuar nga qeveria. Ty do ve blok oligarkët e medjave. Boni të ndershëm, bini një balazi, meri përgjegjësin. Ikë një zgjedhje, po unë bërë përgjegjësi, po fitua bravo i qofë. Manovra taktika, shikon e rritan, dëmton të dëmë, dëmton demokraci dhe opozitën. Situata më e thjeshtë për ne do ishte Sali Berisha të vazhdojmë punë vetë, ne po vazhdojmë. Jo më jo, ndauni nga Berisha përfundimisht, jo më jo, ndauni. I sekond, ndauni, i sekond, ndauni, i sekond. Po ikë një zgjedhje, dhe ai ka drejt vetë zgjedhje. Pa tjetër. Ai ka të drejtën e vetë, jetë kryetari i partisë. I vetmi dhe të vetmit që kanë. Ai nuk mund largohet sepse doni juve. Neritan. E largojnë votuesit. Të vetmit që kanë shtrirë dorën për të ndërtuar procese të përbashkëta. Po mos e kuptoj termin shtrirë dorën, e kupton, është një term absurd. Çfarë do të thotë shtrirë dorën? E kam seriozisht. Se jamin. Po të lutem. Partia ju takon antarëve. Ikni tek antarëve me votim. Se jamin. Hidhë në vot. Zoti se jamin. Patjetër. Të po them pra. Vot. Po zoti se jamin. Kur unë i them Sali Berishës në mars, në prill, hajde ndërtojmë një proces të përbashkët, je shumic në mund dhe qeveris partin demokratike. Jo, thot Zoti Berisha, unë eci vetëm me proceset një anshme. Tani, qa po më thua? Zoti, pra unë po vetë, bësh partin vota, bësh partin tënde. Vota në bëhet në stadium në rita. Bëj partin tënde. Bëhet në institucioni. Jo, pra, e kam partin. Hey, kandidatët të e kam partin. I vendos kryesia dhe kryekomtar. Po, po patjetër. Për kryetar, po partin me votim kryekomtar dhe kryesia. Ja, të lutem. Jam në partin demokratike. Po le tani të flas gjatë. Do të ndroj në partin demokratike. Sepse partia demokratike partia është antarëve, nuk është e jotja. Nuk është kryetarëve, është antarëve. Ase Sali Berishës, shkoni ka antarë. Ase Gazmend Bardhi. Zoti Bardhi. E as kujt tjetër. Stop. Dhe sa t'jem tani pushoni. Sa t'jem në politik, po lero ju dhe tani se lere telefonin tani. Jo më kam që do të tregoj ty. Po na ndjekne këtu tani po lere telefonin. Po se të ndjekun ty, mor, shiko kandidatin. Si e ke zgjedhur këtë kandidat? Telefonin tën do shohun tani. Kandidatin si e ke zgjedhur, mor, ja ku e ke fotografinë. Urdhro ja. Privatsinë. Ku e ke këtë? Ruaj privatsinë e telefonit tën se të vjen mesazh aty e shohun pastaj çat kan thon. Ore Dega PD Krujtot. Po. Sabah Shehaj. Po. Shehtaj. Ja Shehtaj, ja ku e ke kandidat. Po. E ke votuar në kryesinë e qytetar. Pra. Një minutë. Ja do mbaroj një meritan. Nuk e thot dot këtë. Mos më dërgoni fotografi tilla se nuk ka përgjigje. I zgjedh vetëm ty dhe Alibeu. E more përgjigjen ti. Jo, unë këtë më thej që do mblidhesh. Po mos e pyet më çdo se kemi gjëra konkrete mos. Po jo më rejo për këtë që po thua ti tani. Nuk të dalin se po shkruan njerëz. Kush e ka zgjedhë këtë? Ti ndërkohë që ne flasim, ti luan me celular dhe ti nuk dëgjon askënd. Dhe pastaj kur në Ritani po, me po po gjithë ato ishte smendur mo me gjithë ato që ti ore shumë mirë pa unë ishte smendur po të kisha dëgjuar gjithë ato që ti mo pe pra dakor tani un po të bëj pyetje shumë thjesht sa bash shetën ti u çmendes e ka zgjedhur si rikomtar sa bau ylli ti u çmendes se s'ngjove mua se po të më kishe dëgjuar do ishte i qetë tani do e kishe përgjigjen e kësaj pyetje po, po. Dhe nuk do më thoje po, po. Na iku koha. Është problemi asaj po themun ndershmërisë në transport. Po mirë, jepi filozofitik. Nuk ka ndershmëri më. Ore nuk përgjigjet për njeriu konkretisht po them. Përgjigja e Ritanit më, mbaje mendjen sim. Po këtë e ke. Mbaj edhe për këtë prej, përgjigja e Ritanit. Po përgjigju pra. Mbaje mendjen sim. Të thaj që për shetën këtu. Do miraton më vonë. Mbaje mendjen sim. Do më vonë këtu. Mbaje mendjen sim. Ky thot shikoj më ky zgjedh. Partia Demokratike e Shqipërisë kruaj. Urdhro. Ja. Ja ku e ke? Më djom muaj sekond. Ja ku e ke? Jako e ke, e ke zgjedhur ti dhe Alibeu. Po, jo, e ka zgjedhur kryesia. Ke mbledhur kështë komtar. Kryesia për kace. Ke mbledhur kështë komtar. Si propozim. Sepse po ma dërgoj njërzi nga baza. Ju përgjigja. Ashtë turpo burë për letë, anë i po mos folë. Ju përgjigja. Ore, unë të kam...
Është ora e teatrit tani. Është serioz më burr. Është ora e teatrit tani. Serioz më gazi. Është ora e teatrit tani. Nga njerëzit racionale aty. Edhe unë të mendoja shumë serioz, me thënë drejtën. Po çka bën Sali Berisha shkolla? Dërkohë, dëgjoj Lerë Sali Berisha se nuk ka faj. Shkollën e Sali Berishës që e bërti 100 vjet nuk i kanë kjo shkollë. Më dëgjoj, nuk ka faj këtu. Ora unë po të bëj pyetje konkrete. Ti po fshihesh. Refuzoj të të përgjigjem. Po refuzon se ti sepse ndërkohë që ne bëjmë emision ti luam me telefon. Dhe asaj pyetje që po bën Titani. Njerëzit që më shkruajn. Asaj pyetje që po bën Titani u përgjigja Teneritani. Nuk kam marrë në emision sheta. Që të flesh gjumë ti gjysmore. Zgjohesh në një moment dhe tani nisim emisionin nga e para. Gazi, të dashur. Po jo, ju dhe tani s'kemi ardhur për këtë. Sikues do të thotë ato që do ai, që do vetë. Jo. Un po çam pyetën e Ritani. Gazi, po të bëj pyetje shumë thjesht. Ishte në gjumë. Ku e ke zgjedhur shetën? Ishte në gjumë ju dhe si u përgjigja kësaj një herë. Ishte në gjumë. U zgjove tani? Edhe më pyet të njëjtën pyetje, tani do rrim gjithë natën do përsërisim nga 10 herë njëta gjëra. Shumë turp. Ja dhash përgjigjen e Ritanit çfarë. Katër veta. Shife emisionin. Ju morën. Shife nesër emisionin. Shkatruat, shkatruat Partinë Demokratike. Shife emisionin e transmetim. Si do të shikojmë? I emisionin e transmetim. Po unë kam bër dhe do të shikosh që janë përgjigjur kësaj pyetje. Ku pyetje përgjigje? Kësaj që sapo bëri Titani e bëri Zoti. Ti ke gjetur përgjigje se ti ke zgjedhur ti vetëm. E bëri Zoti. Ti ke zgjedhur ti për kandidat. E bëri Zoti se Jamini. Ka një proces. E bëri Zoti se Jamini. Ti pa të zgjedhur kandidat, edhe këta kandidat është falso kjo puna bashkëpunimit edhe. Tani marrim kam vetëm një pyetje të fundit. Dorim akoma. Jo, është një pyetje e fundit të cilën ndoshta ti nuk donjë ta bëni. Bëj çfarë pyetje dush, por ti bashkuar fort ka akuza nga Partia Demokratike e Sali Berishës. Po. Që ju jeni shërbeni totalisht Edi Ramës. Po. Dhe marrim disa raste konkrete ku shkurt ti mund të më thuash mua, po, nëse ekzistojnë ose jo. Po. Kur ju keni ndihmuar Edi Ramën? E ndihmuat thuhet për të zgjatur afatet e vettingut. Një. Po, më të ndihmuat një minutë të mbaroj. Po, ti marrim më vështirë. E ndihmuat për të goditur Ilir Metën për dosjet. Pse? Po sepse okay, po, këta armi ka të parin Ilir Meta. Po. Saliu tani është edhe i vjetër në moshën po, gjitha. Po, Ilir Meta e të merron, Ilir Meta. Merron, po. Po nuk jeni ju tani, Ilir Meta. Merron, por ju pushtetin pa Ilir Metën. E të merron, more, e të merron. Po qa pushtetin meni ju pa Ilir Metën? Nuk e zë gjuminatën nga Ilir Meta. Vazhdo, pyetja tjetër. E po, më të peso mua nuk e zë gjuminatën. Gjuminatën nuk e zëmë, se ju fle me ju natën. Po pra po, po, po. Mos fle me ty, se me ne s'flen njëri. Po, vazhdo të pyetja. Unë po të dua... Po flimë o refri, s'ka të problem. Po të dua i kisot më flemet. Po pse më intimidojnë mund? Po pse më qa në pun me ty e muno? Po pse më intimidojnë? Apo me Sali Berishë? Po intimidojnë mund? Unë vete ku ndoj qevi më? Po shko more. Po që lirje ka mund? Po rrugën barë more, kus po të pengon? Vete ku me këtë duhe... Po shko more. Unë them... Po kush po pëlqen dhe kush pëlqen? Shumë dakord më. Shumë pëlqen dhe drama s'u nuk pëlqen. Shumë dakord. Drama ka qenë këtu. Raste të raste. Drama për gjithë. Nga 3 orë, nga 4 orë. Nuk ta akuzova më burr, s'tash gjë më burr çke. Më thënë Fleni, thash po njëherë më thënë drama, njëherë me Sali Berishën. Po tani tani, do me thënë ti bëshkosh dhe dramën me Sali Berishën. Në propagandë. Dhe jo me ty. Në propagandë. Dhe drama ka përkrushim me ty, me katër veta. Pse? Po ju e ka bërë. Çfarë kurshi e ka bërë? Për të shkatruar Partinë Demokratike. Cilën kurshi ka bërë? Për të mos vajtur në zgjedhje Partia Demokratike dhe për të mbytur Partinë Demokratike. Ne kemi bërë betejë. Dhe ja ka arritur dhe bravo i qoftë. Ne kemi bërë betejë. Dhe ju ka arritur t'ju bëjë kosto ka ne kemi bërë betejë për të mbrojtur Partinë Demokratike. Betejën e madhe që ke bërë ti, i ke luajtur fen. Jam përpjekur ta bëj. Jam përpjekur ta bëj, më aq sa ç'di. Ke qenë 2013 që ka ikur Sali Berisha. Ti, jo, por ti s'ke një këshilltar sot në gjithë Republikën e Shqipërisë. Një këshilltar, ti nuk ke një kryetar komune. Ke orën tani. Po çorë. Erdhi minutazhi i teatrit. Po do të keni turp më burr. Erdhi. Ju keni mbyllur opozitën. Erdhi minutazhi i teatrit. Po ti ke mbyllur opozitën. Vazhdo. Edhe me atë moment ditë. O ju dini lexoj. Lexoj. Edhe me ndimin e madhe të atij. Po ju keni mbyllur opozitën. Ju dhe lutem lexoj vazhdo pyetjen, ha. Dhe po të pyet, nuk përgjigj për Ilir Metën. Pse ti je bashkë me Edi Ramën për Ilir Metën? Po. Ma shpjego. Tjetër, ha. Pyetje tjetër, po pastaj kush ishte rasti tjetër apo kaq kanë shkruajtur? Dhe mandat në Gjaxhkës. Mandati Gjaxhkës. Votuat ju për të shtur. Ne e votuam për të shtur. Për mua. Mendoj pra. Po si e votuam? Kot si e diti këtë histori? Ma shpjegon një herë? Po ma shpjegon ti që nuk e keni bërë. Po se ku bën pyetjen, duhet dish si është gjëja. Opozita ju akuzon thash në fillim. A, opozita. Ti s'do ta dëgjosh. Jo, se ti thua ti s'dëgjove. Okej. Okay, ndërkohë ti dëgjon vetëm gjërat që do ti. Të se kam dëgjuar mandatin. Atë dëgjoj, opozita ka bën këtë akuzë. Eurobondit. Për marrën e borxhit. Po. Po marrën e borgjit që po mbytet Shqipëria fare. Gjenë me të të mërshme të mërshme, ja të bëri 4. Po. Tret i thashun, 4 ky. Po. Urdra, përgjigjë. Do të gjesht tani. Për sa i përket ligjit për zjatën e mandatet të organeve të vetingut, organeve të vetingut, ne ishim për para, nuk ka lidhe fare këtë qështje me Edi Ramën, ne ishim për para 2 zgjidhjeve. Zgjidhjen e parë të ofruar nga kushtetuta e votuar
me 140 vota, përfshirë votën e Sali Berishës dhe të Lulzim Bashës, madje zoti, po, zoti Basha s'ka qenë deputet. Po po themi gjithë grupit parlamentar, pra gjithë partive përkatëse, dhe zgjidhja ishte që kur mbaronte afati i vetingut, organeve të vetingut dhe ONM-s, procesi transferohej në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, në KLP, të ajo KLP-ja që desh na zgjodhi atë që donte Edi Rama si kryetari SPAK-ut, jo një prokuror që kishte më shumë integritet, po themi, dhe kompetencat e ONM-s shkrieshim. Pra veprimtaria, operacionin ndërkombëtar të monitorimit nuk do vazhdonte më tej. Zgjidhja e dytë ishte të zgjasnim afatin e këtyre organeve që ekzistonin, duke zgjatur në këtë mënyrë edhe mbikëqyrjen ndërkombëtare. Duke dorëzuar të gjithë drejtsinë në dorët e Dramës. Se kë? Të gjithë drejtsinë. Zgjat mandatin që të gjithë gjithçka të dorëzonin drejtë. E para një herë drejtësia në dorët e Dramës, nëse ka rënë nga miratimi i atyre ligjeve me zbatim të ndryshimeve kushtetuese, që nuk kanë marrë votën tonë. Për sa i përket organeve vetingut, qoftë se dini, se krijoni edhe kështu, po themi, shashka, dhe pastaj i mbani dhe i rotulloni si të vërtetat mëlaja, organet e vetingut përbëhen nga 12 antarë. 6 i ka zjedh PD-ja dhe 6 i ka zjedh PS-ja. Dhe nga PD-ja procesin e zjedhjes antarëve të vetingut e ka udhëhequr personalisht Flamur Noka. Se më flamurin, burë më të mirë se ty e bërë unë. Po një sekundë, mërë, një sekundë. Qa lidhje ka, mërë, ti po thua flamur noga, se kërë zvaj i flamur noga, mërë. Po jo, mërë, a më te ka akuzuar pjesa tjetër opozitës. Flamur noga i pas ka fajte, kuptona për? O, Yli, se s'po them ato, të lutëm më të gjotë tani, se unë se arë njërë se tani. Mora vesh, mërë. Tani ne ishim zidhje, ta mbanim në një organ ku ishin 6 ishin zjedh nga PD-ja dhe 6 ishin zjedh nga PS-ja me monitorim ndërkombëtar, apo ta çonim në një organ ku 11 antarët kontrollohen nga Edi Rama. Ne zgjodhëm të parën, ta mbajmë, të vazhdojmë ta mbajmë tek organet ku 6 i ka zgjedhur PD-ja, 6 i ka zgjedhur PS-ja, ka dhe monitorim ndërkombëtar, se sa ta çonim siç ishte detyrimi kushtetues, por në Këshillin e Lartë Prokurorisë ku në vlerësimin ton të 11 antarët kontrollohen nga apo janë çuar aty me ndërhyrje të qeverisë. Pas keni marrë vendin shumë. Dhe pa ndërhyrje dhe sigurisht pa mbikëqyrje të ONM-s. Sulmi mbi Ilirmetës, çfarë? Si da par. Sulmi ndaj Ilirmetës, më fal. Pse është sulm ndaj Ilirmetës kërkesa për të hap dosjet edhe për të mos konsideruar verifikimin? Sepse nuk ka dosje. Mund të ketë një detaj. Po, nëse s'ka dosje. Kërkuar, ja un kam shkuar, jam interesuar si gazetar. Ylli, nëse s'ka dosje, pse është kundër Ilirmetës? Sepse ligji është kundër atij që ka dosje. Është kërkuar të gjendet gjilpëra në kashtë në 20 milion faqe. Po, dhe s'është gjetur sipas asaj. E kanë pyetur ekspertët më të rëndësishëm. Po nuk e di më le të gjendet edhe ajo, nuk më kryes fare për Ilirmetën. Un kam gjuar. Ju jeni bashkuar. Un kam gjuar. Ju vjen vetëm. Jo, si janë problemi juaj është ne kemi votuar. Mund të vazhdoj timo po. Ja, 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 e kam votuar un ligji prapë në dosje, po çak përmban ligji se kshu krijohet prapë. Po për të ju gjoni një çelësi Ilirmetën. E merrni, e bëni tuajën dhe e transmetoni si vërtetë më të madhe, duke i lujt mendsh njerëzit. Unë nuk luaj disa, po nuk luaj mend njerëz zotëri që është votuar që co. Kur ti kapesh për një problem të 35 vjetë më parë. Ligji. Dhe ky vend ligji është marrë dhe po iqet zvarr. Ligji. Dhe kanë po ikin të gjithë shqiptarët, ti merresh me gjërat më pa vlerë, sepse kshu i duhet atij tjetri atij lart. Marr me çfarë do lloj. Me gjërat më pa vlerë, vetëm se i duhet atij tjetri. Për spionin e sigurimit të shtetit që ka pa vlerë? Pse tani? Sa vjet ke ti deputet? Sepse sa vjet kam? Një vit kam. Një vit ke deputet gjithsej? Po, gjithsej, një vit kam. Gjithsej? Po. Në Partinë Demokratike sa vjet ke? Në Partinë Demokratike kam gjithë jetën. Gjithë jetën? Po. Pse se ke ngritur zërin ti? Për spionët. Dhe çfarë vendime do të tonë Partinë? Pas 35 vjet kur kam vdekur gjithë spionët. Tani që kam vdekur gjithë spionët. Jo, s'kan vdekur gjithë spionët. Spionët i kanë drejtësi, spionët i kanë administratë, spionët i kanë polici, spionët i kanë prokurori. Po pra po, në gazetari, i ke kudo spionët, dhe kdo spion duhet të shkojë në shtëpi. Kaq. Po pse por nuk kemi arritur akoma atë faza. Ajo që është miratuar deri. Po pse u kujtove tani? Ajo që sepse tani nuk ka. Ti stallesh me popullin tënd. Sepse tani nuk ka. Ti stallesh me popullin tënd ore 35 vjet pas rënies. Pse? Jo më janë. Sepse duhet ta kishe ngritur zërin Sali Berisha i pari, jo ti. Sali Berisha i pari. Ti i njëmiti. Ka bërë shumë gabim. Sali Berisha se. Po ti del tani dhe të frizon tjetri për këtë punë. Zoti Berisha për të ngritur zërin as tani. Për të mos folur
as tani. Nuk më shfrytëzon njëri mua për gjërat që i besoj. Politika e kam thënë njëherë tjetër se ti nuk mund të bësh përjashtim kjo. Ti je shumë politika nuk ka turp. Ti je shumë i çuditshëm. Dikush është thjesht pa turp. Pse jam i çuditshëm? Pse jam? Po votove një ligj që sjell qeveria dhe Edi Rama. Për Ilir Metën e kam bërë. Për qëllimisht për Ilir Metën. Për të rrit pensionet, po e votove ti ti me Edi Rama. Ka për pensionet. E ke votuar për borxhin thot ai. Do shkoj aty. Do shkoj për borxhin. E ke votuar për borxhin. Dhe ke futur Shqiprin 150. Ke votuar me atë borx ku ka shkuar? Qetso. Jo. Bën sikur sa kupton këtë. Sepse të është dashur. Ti të marr lei, ti të marr benefite Alibeu, dhe ndoshta edhe ti. Cilat benefite? Sa duash. Akuza opozitës. To... Me ndërtimet pa numër ta, me njeriu që ka shpallur kandidat atje. Me ndërtime. Unë nuk kam marr. Me ndërtime Alibeu. Alibeu. Cilën ndërtim? Me ndërtime opozita to. Gënjen. Po gënjen. Po po, kthej PD sa Alibeu. Me marti ylli, jo Alibeu dhe unë. Tani leri të mohapetit ndërtimit, mos u merr. Unë marr sipas, po unë marr pra ndo qefi brenda ligjeve së shqiptar. Dhe nuk më ndihmon dot. Dhe cili do që ka marr. Unë nuk shes budhun sipas ligjeve të shtetit. Për të marr gjëra, e kupton? Shumë mirë. Sipas ligjeve të shqiptar, unë jam pjesëtar i këtij shteti. Po. Dhe këtij vendi dhe marr Marr çfarë të dua brenda ligjeve. Shumë mirë ke bërë më çetë. Dhe mos më thuaj mua djepura. Po, jo, zotri. Po ti ku je? Zotri, akuzë. Jo, po ti ku je thua ti? Jo, ty të akuzon, ty, jo ty, jo ti person. Akuzon mua. Akuzon Alibeja në opozita. Po halli madh. Kush e akuzon Sali Berisha? Ka akuzuar Ilir Metën. Halli madh për Ilir Metën. Halli madh për Sali Berishën. Ka akuzuar Ilir Metën si trafikanti më i madh. Po më e ka akuzuar. Po pra. Dhe mund të jetë sot për krah. Mund të jetë mos trafikanti më i madh. Ka sot për krah. Mund të jetë. Çfarë po më thua tani? Mund të jetë trafikanti më i madh zotri. Ka thënë. Mund të jetë. Ka thënë. Nuk po të mbroj. Kur them të gjë e pas a thon zoti. Nuk po them. Nuk po mbroj. Nuk je zëvendës Sali Berishës këtu. Nëse ke fakte që e ke lënë Alibeaj pas a marr tendera. Përgjigjë ti, përgjigjë ti. Jo mori ti. Opozitës. Ti morti se ti je zëvendës si Sali Berisha. Un po them çfarë akuzat ka bërë opozita. Sali Berisha. Ti je detyruar për gjigje. Shir dhe ty që sot po bër zëvendësi ti. Nëse keni fakte që Enkeli Dali Beaj apo kush do tjetër ka marr përfitimet tani. Zëvendësi Sali Berisha su vras veten edhe nuk vete. Zëvendës, jo zëvendës, zëvendës. E i marr edhe zëvendës, zëvendës, zëvendës. Zëvendës. Zëvendës ose zëvendës, zëvendës nuk vete. Iki fshihen në malin e dajtit dhe nuk vete. Po ma, nuk vete. Ti e bër një Sali i vogël. Ti je një Sali dhe do vdes Sali. Ti je si bindur për këtë punë. Më dëgjoj një sekond. Nuk ndryshon. Ati sa shkolla ka patur ai më, shkolla të mesh, më kujt i tregon ti? Po se ku... ty të ka bërë ai. Po ti këtu ti na ufsheve 2 orë gjysmë këtu. Pse? 2 orë gjysmë. Un kam 2 orë gjysmë doli. Ti na ufsheve më, ti na ufsheve të rrit. Po lera u tani. Duket bërtit. Tani un po të pyes. Mirë, thoj, kthej përgjigje. Mirë. Ai është njëri që të shikon me pozitivitet. Përgjigju për borxhin. Po ishim te ile. Jo, nuk e dua ti. Asgjë tjetër për borxhin. Përgjigju vetëm për borxhin. Ti ngrejte akuzën. Po përgjigjesh dot për atë. Po. Si të përgjigjesh? Ligjet. Se ti po varros vendin me atë që ngrite kartonin për borxhin. Ta shpjegoj, ta shpjegoj. Varros Shqipërinë. Ligjet e marrjes së eurobondit janë votuar në 32 vjet nga çdo opozitë në Republikën e Shqipërisë. Argumenti. Po që ka vajtur në ska eurobondi i parë është marrë shumë vonë, është marrë vitin 2012. Dakor. Nga 2012. Atëherë nga 2000. Dhe një ka marrë Berisha, gjithë ka marrë Rama. Po, ka marrë dy Berisha, po s'ka. Ma e ka thënë në vendin vendin dhe këta kanë votuar më tash. Një ka marrë. Pra çdo opozitë. Nuk është traditë kjo. Është gjithë janë të Ramës. Është traditë, është votuar gjithmonë nga opozita përfshir edhe zotin jo, Berisha. Eurobondi i zotit Berisha nuk është votuar nga opozita. Është votuar nga opozita, keni gabim. Okej. Okay. Verifikojeni çfarë ndjeje këtë ditë. Pra çdo edhe unë e di dhe kam të verifikuar në fundmi. Do të thonë ju ligj për Eurobondin është votuar gjithmonë nga opozita, sepse çmohet si një projekt që ndihmon vendin me interesa shumë të ulta dhe që i shërben interesit publik. Kushta Eurobondi vendosën nga tregu, nuk ka interesa të ulta Eurobondi. Për sa i përket. Interesat të ulta janë baga botërore, FMD-ja, jo Eurobondi. Për sa i përket Eurobondi është... Për sa i përket... Jo pra i sekund. I sekund. Për sa i përket. Eurobondi është interes në treg. Po pra. Janë interesat më të larta. Po. Ato mund të bien me tregun, mund të ngrien, po janë interesat më të larta. Para, dhe ai është borxh. Patjetër që është borxh. Dakor. Kush e mohoi? Por një qeveri ka interes do të thotë. Po, por një qeveri e cila është akuzuar nga opozita që po keq përdor paratë për koncesione të tjera. Dhe një qeveri që keq përdor me koncesione nuk i jepet ushqim. Po t'jap dhe ca që të shpërdor. Nëse vendi ka nevojë patjetër. Po vendi ka nevojë për mirë qeverisë, nuk ka t'i japësh. Nuk ja jep qeverisë. Vendi ka nevojë, po pra, po vendi ka nevojë të qytetarëve dhe nuk vendi ka nevojë për mirë qeverisë. Tani dëgjoj mua, vendi ka nevojë për mirë qeverisë, jo t'i japësh fare, do të gjish përdoron. Kemi kaluar të gjitha rimet. Nuk ka logjikë. Për sa i përket, jo, një sekond më.
Bërë pyetje tani. Nuk ka logjikë ekonomike as politike të votorit. Sa përgjigje tre orë do përgjigjesh tani? E mbarove celularin. Sa është sot borxhi i Shqipërisë? E mbarove celularin. Zoti, për sa i përket sa është borxhi i Shqipërisë sot? Me që keni votuar dhe po e mbron. Sa është borxhi i Shqipërisë? Ti kujton se e di? Sa është borxhi i Shqipërisë? Po e mbron. Më thua, po thua votuam se është i shqiptarëve. Ajo që thjesht, sa është borxhi i Shqipërisë sot? Sa? Jo, jo, sa është në shifër? 100 ca %. Në sa është shifër? Unë po i përgjigjem pse e keni votuar, po shpjegoj. Po, dhe unë po argumentoj kundra që zota votoni. Po, dakord, po. Ky është mendimi jot, po mendoj ndryshe. Po, dhe kjo nuk është meton politikisht. Se votova Eurobondin, më bën të shitur te Edi Rama? Jo, jo, nuk votohet politikisht tash, mund të shitur? Jo, po shitur e ke ti që e përdor vazhdimisht. Unë s'kam thon kur. Unë nuk mendoj që ti e shitur. Unë të thash ti shitur. Ti e thon gjithë dhe i ke thën nga fat, kur do për atë problem atë. Si kujt i thash? Po moja 12. Për Edi Ramën dhe për Sali Berishën. Tani shiko. Shiko, ju unë që të punosh për Edramën dhe për Sali Berishën... Ja, e keni marrë pallate, më thot mua, dhe thot, unë i këthe përgjigje dhe i pasam thon unë. Pra, ky ka drejtën shpifi, duke më pasë më këtu në studio. Tendera, mo, tendera, e... Cilën tendera? Parat publike. Cilën ka opozita e Sali Berishës akuzon Ali Bejajnë. Ti ke përgjigje jo, nuk ka ndodhë, ok. Po pëse për Ali Bejajnë ke... Po pëse për këtë përgjigje? Jo, ti the edhe ti ndoshta. Jo, jo. Po, po, kështu thë. Jo, jo, s'kam për ty. Po, po, edhe ti, edhe ti. Po, edhe ti ndoshta, tash. Po, që duke të edhe ti ndoshta. Sepse nuk je, nuk e di për ty, nuk di. Apo ku se di pse... Po, s'ta akuzova, më zotri. Një shashk në... S'ta akuzova, më zotri. Po, thash opozita shqipta... Edhe ti ndoshta. Qiko, e gjithë marifeti tem... Edhe ti ndoshta. Eshtë, si të fshihesh për përgjigje. Hill një fjallë gjithë marifeti... Ore, përgjigje për Eurobondin aty. Trullosni njerëzit. A ju përgjigje për Eurobondin, zotri? Ju përgjigje, atë do përgjigje. Edhe çaj the, mos flija ju dhe pra e gjoj përgjigjen. Prapë si mos flija se përgjigje, mo zotri. Ti s'ke përgjigje. Ua. Do ryri dhe se Amini, ma atje po nuk e kisha mendjen. Se herë pas se Amini të tha qartësisht më gjë. Telefonin edhe nuk e ke mendjen. Unë telefonin se kam prekur kamion. Më ke pyet edhe për me përjashtim të kryetarit të Sheta, që e ke zgjedhur ti dhe Ali Beu. Më ke. Së kam telefonin se kam mbyt asnjëherë. Ka zgjedhur demokratët e Krujës. E kanë kryetar. Demokratët e kanë zgjedhur. Po. Ti mund të mbledhësh që janë 200 veta këtu dhe zgjedhë zgjidheni këtë të. Gjo, gjo, gjo këtu, gjo, një sekond, se më pyete. Ata zgjidhim të këtu për mandatin e Olta Gjaçkës, apo nuk më pyete. Apo se don ata, e the kështu kot. Në Eurobondin për ju, ti pastaj lere mandatin. Përgjigja Eurobondin, më ndërprevet e Ilir Meta, se s'ti interesoj përgjigja, më ndërprevet e mandati Olta Gjaçkës. Të përgjigjem e don, apo jo? Apo do të ambyllësh? Ja, ku shkruan qytetari, thotë, ka planaj, po ndërton. Tenderen aty, po. Po, edhe qa pasaj? Dhe është kandidat në... Po, edhe? Në kandidat në Balsh. Po, edhe? Miku i Ali Beut. Këtë thot opozita. Qëfar thot? Opozita bën këtë kur... Që kompania e vlajt... Që është i korruptuar nga... Kompania... Kompania e vlajt... është i korruptuar nga Edi Rama. Qa do me thonë? Ja, një sekund. Qa do me thonë që kompania e vlajt... Ore, këthej përgjigje e atyre që të akuzojnë. Pra, atyre, ma, atyre. Ska mon akuzur. Atyre, pra, që në bëndim të e, po ja këthej atyre. Kjo kompania e vlajt të zotit... Në përvjet të valve të djalit e Leka Meksit, këtheja, të Endri Meksit, këtheja, ka valë, kjo në ka lëshu valë tu, dhe këthej përgjigje. Televizionet janë e mirë publike. Mos përfëshime dhe njerës tani... Po jo më, për qatë themu një shkretë. Vlajt ati. Kompania që referoj zotria që të ka shkruar, ka 32 vite në treg dhe merë një 200 punë publike në 32 vite gjdo vit. Po sigurisht. Kjo teoria që nëse... Si? 200, 300, po, 200, 300, gjdo kompani. Në e dramën merë dhe 600, po, nëse, 4 veta marrin këtu. Ti si gazetar... 4 veta, 5 oligarkë këtu. Ti i kryove ti, me Sali unë, edhe me... Po, po, ke qenë Filip dhe në Partinë Demokratike. Dhe ti bashkë me atë i ke kryuar. 6 oligarkë. Të skinët, ja u ka shtuar pasurinë, her 1.000 e dirama, her 5.000, her 10.000. Por, dhe talli me ndere me ne. Unë kam qënë në Partinë Demokratike, si mira demokratë të tjerë, po nuk kam pasur vendimarrje. 97 tendera ka fitur. Në parti... Kam shumë, zotri. Në parti... 200 të kërë. Demokratike. Edhe 300 mund të fitoj. Po sigurizmo, po, Qipria sa Kina dhe fiton 300 tendera një njëri nga Balqi. Ju dhe një sekund, më gjoj një sekund. Po... Qfar më theti mua? Më the, e kam marrë këtë gjënë që e morë si akuzë, nërko që nësë të bërë akuzë, në përputhje me ligjin, të do marrë çdo gjë në përputhje me ligjin. Nëse zotria që të shkruan ty, apo ti si gazetar, ke ndonjë të dhënë që kjo kompani, që nuk ja di emrin, regjia më shkruan që kemi shumë. Mbarum, ka përfituar qoftë edhe një lek në kundërshtim me ligjin, është apo si favorizim klientelist i qeveris apo i pushtetit, është i lutur të dali dhe të bëj publike. Mirë po, thjesht fakti që një kompani funksionon për 32 vitesh,
dhe vetëm falënderimi e saj është në punë publike, vazhdon të kryej punë publike. Pa, pa. E kuptova. Pra, e kuptova. E kuptova. Se diun këtë 5 vjet në Shqipëri, rën bën gjithë vendin. Nuk ka rëndsi. Tani e mbyllim. Të nderuar të shikues, ju falenderojmë shumë nëse na keni ndjekur. Erdhi dita që dy veta me qelës të madh në dorë, ndoshta edhe ka merituar Partia Demokratike në këto 30 vjet, 32 vjet ku ka zhdukur sistemin, garën, të gjitha gjërat. Sali Berisha ndoshta e ka merituar më shumë që dy njerëz, personazhin ne kemi këtu, njëri prej tyre dhe po sidomos një tjetër Ali Beu kanë marrë një qelës të madh dhe janë lëshuar për ta mbyllur. Cilin qelës kemi marrë ulli? Një qelës të Partisë Demokratike. Jo, zotrin, ne nuk i marrë asnjë qelës Partisë Demokratike. Të godinës e Kasaliu. Kemi qenë në Partinë Demokratike, do vazhdojmë të jemi në Partinë Demokratike. Dhe do vazhdojmë. Pavarësisht kush është ekipi drejtues i Partisë Demokratike. Unë falenderoj shumë. Unë nuk e dua Partinë Demokratike, jo, nuk mund ta mbyllësh emisionin. Jo, mbyllë ti, nuk e dua. Jo, unë nuk e dua Partinë Demokratike, vetëm ku jam në krye. Unë do ta dua Partinë Demokratike, siç e kam dashur kur nuk kam qenë në krye. Si bandia, jo nuk eshme. E si do ta duaj? E si do ta duaj? E si do ta duaj edhe ku si jam? Jo, nuk është ndershme. Ju jeni në krye dhe nuk po lëshoni kreu. Ju flisni me dashuri për antarët. Para se të dalë vendimi. Jepni dorëçën. Përpara dini më njan, dorë antarëve ta zgjidhni. Po ju mbani karrike dhe pastaj flisni me dashuri për antarët. Jo. Me lehtësi më të madhe. Kjo që the jo. Me lehtësi më të madhe. Jo. Ti do se je në krye. Kam deklaratë. Po ta doje shumë antarë, do ishte dorëçur. Patjetër. Se ju po luftoni. Ta mbyllon edhe re. Ju po ta mbyll. Një fjalë, jo do them ndër fjalë. Përdesa po luftoni për vulën, e kishin mbyllur të gjëju. E kishin mbyllur. Nëse gjykata jo ne nuk luftojmë për vulën. E kishin mbyllur që të rrequr. Parimet që të rrequr për hir të antarëve. Parimet demokratike, votimi. Votimi. Të lutem. Vi more për votimin. Për votimin. Votimi, votimi. Jepni dorëgjën të kthehen. Për proces përbashkët ku votohet dhe kush ka shumicën merr kontroll. Ju doni ta zgjidhni pa humbur karriket. Me dhun. Me perceptimin tënd që ashtë ti shqiptarëve sigurisht është e vërteta e madhe. Pa, pa. Edhe me gënjeshtra... Është perceptimi përgjithshëm, politikanët zakonisht e humbin sesën realitetit. Sepse ka analizë si ju që mblidhe në çdo studio, marrë një gënjeshtër nga një rapal, dhe ne nuk e kuptojmë, nuk e kuptojmë gënjeshtër. Dhe ne se kuptojmë fare gënjeshtër, se kuptojmë e vërteta, për ti, e vërteta dhe vjeli e ti dhe Ali Beu. Për ti, jo. Thuat vërtetë. E vërteta, e Gaz Bardhi dhe Ali Beu. Po ti si e njerë, kjo është e sigur. Unë jam një gazetarë, një copë gazetarë jam. Unë jam. Punë të mija. Unë jam, më i vërtetë se sa ty, e si jem, ore njeriu për veten, sa më tepër ti ikë, njeriu për veten e, sa më tepër ikën, njeriu e di, e ditit të murët sa mendojnë. Po. Ata janë vetëm të sëmurët mendojnë. Po përgjigjesh për këtë. Unë jam një njeri normal i zakonshëm në vendin tim. Ti përpiqe, u përpoqja sot të pyes ty, nuk më vë asnjë përgjigje. Gjithë problemi. Asnjë përgjigje dhe asnjë. Mund të them diçka. Mund të nderuar të shikues edhe diçka. Gjithë problemi politik shqiptare është një. Askush nuk pranon të lëshoj karrigen e vet. Karrigen e ritan pa asnjë merak, pa asnjë. Të nderuar, nëse s'do ishte kjo situatë në Partinë Demokratike ku kanë kishte një fjalë të fundit. Përgjësit madhe. Shumë vonë ishte stres. S'do ishim këtu. Vajti shumë vonë, vajti 3 ore më shumë. Vajti shumë vonë. Dhe gjuam vetëm ulërim atë. Të nderuar televizikues, të nderuar televizikues, unë falenderoj vërtet zotin Bardhi, ai ishte njëri që shkon në studio, vjen, thot gjërat e veta. Ne kishim gjërat tona sigurisht. Përplasje është kjo. Dhe shkrimtari i quar italian Dino Buzzati ka një vepër, kryevepër, shkretira tartarëve. Ty një grup i madh njerëzish, shtar, presin armikun përballë. Presin gjithë jetën e tyre që ai të vi, dikur vdes, në zorë trash, dikur nga kancer, dikur paralizohet dhe kur armiku vjen, ata nuk janë më. Ky është dhe duke të shpati Partisë Demokratike, shumë parti kanë vdekur në këtë mënyrë. Partit që rrezuan komunizmin në Evropën Lindore, po thotë që nuk ekzistojnë. Partia e ndritur që krijoi Saliu dhe me gazit që kemi sot këtu, ndoshta nuk bën dot ndonjë gjë tjetër. Ju falenderojmë shumë që na ndoqët, nëse ne kemi bërë këtë. Dhe urojmë që mikrofon për Partinë Demokratike. Të krijohet opozitë, të krijohet opozitë në Shqipëri. Po a e bën dot këtë gazi Ali Beu që kanë marrë për sipër? Edhe Saliu këtë nga ana tjetër me të me thënë drejtë nuk e dim. Jo, unë nuk e marr dot për sipër këtë punë, unë kam marrë për sipër të thresë ty, të të pyesë të dëgjoj njerëzit. Nuk kaq kesh kontributim. Nuk kam kontributim. Shikoj punën e familjes time, shikoj edhe këtë copë emision ta bëj këtu
nëse munden, po, mund të bëj dhe gabime sa duash, por parti që të marë partin që ka drejtuar vendin në këto 30 vjet, një nga dy partit kryesore të vendit, ta mbyll, ti vë hekurat, ta hedhë në pus, nuk e bëj dot. Faleminderit shumë gjithsesi. Bravo. Të falenderoj edhe unë shumë, edhe uroj shumë që të përmbushësh misionin e informimit me vërtetësi. Të përpiqemi. Ne përpiqemi. Të qytetarëve. Kam shumë probleme të gjë. Faleminderit. Natë mirë.